Përshëndetje të dashur shikues të televizionit Dukagjini, mirë se po takohemi edhe sot në emisionin fundjavë. Si gjithmonë kemi shumë çka që kemi përgatitur për sot për gjithë juve, materiale të shumta, shumë të ftuar në studio, rubrika të shumta që si çdo herë janë pjesë e emisionit fundjavë. Po ashtu të ftuar në studio do të kemi shumë, do të kemi të ftuar Babe Bi, mentor dhe Mrika Zymberaj, tre gjenerata të familjes Kelmendit, zotëri Ramiz Kelmendi, Egzon Kelmendi dhe Ken Kelmendi të jenë sot bashkë me neve. Do të kemi 7 fëmijë që vijnë nga klubi i Notit Prishtina, po ashtu e kemi të ftuar tek debati social edhe klubin Alpem Prishtina. Kështu që unë po juftoj që të qëndroni me emisionin fundjavë. Me që të fundjavës, është koha për një bisedë në studio, sot si rallëheri kemi tëftuar tre gjenerata këtu, ku do të flasim shumë qka me ta rrëth punës, po përashtu edhe për raportin familjar që e kanë me zveti, është ndërë dhe e knajtësi për mua, që sot i kem në studio tëftuar zotrin Ramiz Kelmendi, mirë se erdhët. Mirë se u qita. Egzon Kelmendi, mirë se erdhë, Egzon. Mirë se u qita. Si dhe hjeshia studio sot, Kjan Kelmendi, mirë se erdhë, Kjan. Po filloj gjithëse me Kjanin, edhe pse nuk po du me fut në siklet, me i tregu që keme bisedu për shumë qka. Apo ndihesh mirë të ashtu në studio? Po. Afër gjyshet edhe babi ti e rahat, apo jo? Po. Apo të ndëgjojnë për gjithësi? Kush pak më shumë? Mundesh me zjetë pak më shumë? Kone për qafë kërë shko në shkollë? Gjyshet. Gjyshet. Kërë jalip kjeri me qënë shkollë? Prap gjyshet, da? Gjyshet. Si jeni me disponim, si përshkojmë punat? Mirë, mirë. Më përgjithsi? Ambienti mirë, me djallin e me nipin, punët janë, ashtu qysh edhe i bojmë edhe vetë. Jam i knaqëm panimisht edhe po të ndoj që mësme prishat nga si. Vjen mirë, Egzon, si për e gjithka? Mirë, mirë pa ndërët, mirë. Gjithka është, po ndalim shtu pak mes të i edhe Kjanit, kë e zgjedhe në shtëpe, kë e favorizojnë më shumë? Una? Mes të e dhe Kjanit, a tu? Normal, Kjanit, normal. Kjanit kemi më përqepi, a? Ka shi që përqafimet të Kjanit jam të nipit, jam mandërishë, përqafimi i djallit është më të ndorin më hirë dhe qërtu se tash. Së arë që shkon shkolla dhe këtë për shkolla, asë njerë nuk shkon për në thonë. Mi me nxizi dhe më shku shkolla dhe kërë këtë në përqaf, e ka po praktik, edhe është një djallit arë zakonisht i mirë. Zërë Ramizimi të këmisioni fundjavë, zakonisht, si janë fundjavat për juve, për familjen Kelmendi? Kjoni nuk shkon shkollë, Egzoni është më pushim, une jam vazhdimësi më punë, por që gjaj ko me qëndru bashkë, shpesher dalim edhe mbjeshkë, e marrë ka njerë e që edhe më punishte, e kjoni më pak me njëftu me punën që pëbonë, e marrë edhe në të cë, marrë edhe në zyre, përshër e konsultoj për disa detale të modeleve dhe lodrave që Kjani ka me qenë nesra shvizusja të një lodrave në përqendra apo dhe shvizusja të një lodrave në market. I marim opinionit e nipave se shpesher më ledhen vikend nipat edhe ezim televizioni, lëshuem disa lodra qka është ajo atraktive që i pëlqen të gjithmive për me pasën market edhe për me pasën e lodrat në qendrat të këtore që i punojmë. Po pësoj që ajo është ka ju përmbush gjithve si familje, harmonia, një prit në besat. Edhe pse, na, në gjithmonë pasuria të të nuk është të nëherë, edhe njerëzit e pasun nuk e në të nëherë të gëzuar, por unë të ndoj që ato t'i lom krejt jashtë, mërënda të silemi si kur me qenë një familje, e cila i ka të qita tipar dhe karakteristikat pozitive. Kjan, po shkon edhe në punë, ndo njerë me gjyshin, po i ndimon, me këshilat, edhe me pytje që po t'i bënë gjyshe, po i tregon sakë se qka duhet? Po. Po ndëgjëm pastaj? Po t'i plëtson gjitha ato kërkesat ose këshilat që ke ndo njerë dhe për lotra ndryshme? Po. Zakonisht po. Egzon, për ndalim pak të kërë raporti, si e keni të krijuar në familje, ceka që është shumë knajtësi, me i pas të regenerata sot këtu në studio, kush ka për e dëgjon më shumë për juve këto? Kë mu, Kjani mu, unë e babin. Ta ma zinjira. Kjani dhe babin. Po të Kjani ne kemi shtyllon kryesore këto. Egzoni, një ditë në pyti, tha bab, tha, sa punëtor, tha i kiti, tha shikom 3.000.
Tha vetëm unë sa punëtor i kam unë, tha unë i kam 3.000 një. Tha 3.000 që punojnë për ty, tha dhe ti që punojnë, tha bon 3.000 një. 3.000 një. Tha dhe e për Kionin i bjen 3.002. Se punon edhe baba për ta. Dhe thot 3.002 punëtor gjithsej. Po, për ndalëmi pak e dim që pun tash e sa vite, po si, sa është vështirë të bëhesh milioner në Kosovë? Unë më ndaj që nuk ka vështirë, veç do të me besu dhe mi u qasë punës për të borë milioner. Jo milioner i shpenzimeve, po milioner i fitimeve. Dhe gradualisht pa ndë një kompleks, duke i respektu të gjitha regullat të cilat krijuan dhe mësuan në institucionet arsimore, për arsye se shumica profesorve, ndoshta vetë nuk janë biznesmena, po që krijuan gjithmonë shpjegimet e duhura, që të tjerët përfitojnë nga ajo, ndërsa ajo gjithmonë është i flijuar tjetë vetëm profesor. Ai që i ndëgjon profesorin, ai që mëson dhe realisht studion gjatë kohës me profesorin, duke lexuar dhe duke qenë gjithmonë në trend me temat që do shpjegohen, dhe një qasje pozitive të shpenzimeve dhe të punës, unë e besoj që çdo njeri do të bëhet milioner. Po krejt këto i kanë disa sfida, të qenë uri të pasur, qoftë në aspektin e punës, qoftë në aspektin familjar. Si që unë do të shpjegoj pak sfidat e trive, si kanë qenë sfidat e mia. Pas luftë kur ruan të gjitha në zero, për me morë kredit, u dashke me pas hipotekë. Shumica familjarëve tonë vinë prej pas lufte që kanë, të gjitha i kanë humbë. Sot kanë arritë të kenë do një banesë, do një shtepi, por që shumë vështirë të ndojnë të alonë hipotekë për të ardhme në fëmijës vetë. Edhe fëmija pritonë të merë kredi në hipotekën e prindit të cilën e ka kriju me mund gjatë jetës e ti. Dhe shumica tribe nuk po kanë mundësi ma orte parotë për të realizu idejët e tyre që i kanë sigurisht pozitive dhe të mira. Dhe në kohën kërë kom qenë në zëvendës kërëministrë, ne kemi pas krijuar fondin për garantimin e kredive, ku pjesë marës ka qenë edhe usajti. Dhe në atë kohë, fillun më dhonë kredi nga institucionet bankore, pra sysa ata ka njerës profesionista, që i njojnë projektet, i njojnë kushtet të ndryshme dhe mund të negocojsh me ta dhe me çështje tjera të formës e financimit. Se ka me qindra format e financimit që mund t'ju përshtoten rinisë kosovare, veç duhet me qenë institucioni pozitiv. Dhe mund t'ju thëmë që jashtëzakonisht shumë pat sukses dhe bankat pranun që 50% të kredive të dhonat të kryon të këqia. Me qenë se qeveria dhe usajti garantojshin për 50% të kredive të këqia. Por si pas asoj analize që kemë bëhë dhe tash, del që nuk, ato kredit të këqia nuk kanë qenë ma shumë se 7%, por underprenë. Dhe po që të formë të kreditimit të studentve, të njerëzve të ri dhe format jo standarde që eksistojnë sot, po format që i përshtaten llojit e veprimtarisë, nuk mund të pritet që tritë e Kosovës të qasën dhe të bëna farista për të cilën ne kemë të gjithë dëshirë që t'jenë. Pa të shemë, po, si të mund me qena i hapi i parë për të rindë duke marë parasyshën, ndoshta nuk e kanë një bazë të caktuar, po pri qka mundën me fillu me bodi qka? Ju shpjegoj në kohën kur fillun fshatarët me mjell molla, fidonin e mollës. Fidoni mollës nuk e ja pas një loj fryti, po bo 30. Ndërsa për 30, fermeri ka mbet pa të hyrat standarde që i ko. Dhe usojti dhe ne arritëm që çdo vjet t'ja kompenzojmë fermerit ato të hyrat që dhëtë jenë të mangta, dhe për 30, a i merke endë të hyra, ka 1.000 euro për hektar, në mënyrë që pas 3 vjetë, kër fillon me dhonë rendimentin molla, se molla e që të rendimentin 1 vjetë, në atë ku ta kthej kredin. Jo me qenë kredia e kthimit mujor, po kredia e kthimit të rendimentit, për shonë këtë rast, nëse një ria ofra një projekt, dhe thot une nuk mund krijoj të hyra pozitive, pa i bo 3 vjetë, pa i bo 2 vjetë. Institucioni
e riprogramon kredin, se ka me cindra metodat që une pejtyre të gjitha i njo, që mund t'i përshtotet e shdo lojt e vërprimtarisë se një ofur, po flas, dhe mundet me bu që aj pastaje merë kredin, e zhvillan, punon, dhe në momentin që fillon të ban e vëprimin e punës, aj pastaj pejtyrave pozitive e këthen edhe kredinë dhe kamotën. Dhe nuk rizikot as kredia, nuk rizikot as banka, po nuk rizikot as avaristi i ri i cili mendon që si do t'a ktheju në kredin nëse ka marrë sot dhe mas një muje do t'me kthy një kist. Aj s'ka mundësi me kthy. Pra ne eksistojnë metodat që i mbështet këta tri, që ata kur mës me qenë kredi kthys të këqi, por dhe gjithë mbon me fitu dhe me qenë pastaj të atim pagusit edhe punësusit për veti dhe për të tjeret të sigurt dhe të mirë. Për shkak që seka që keni një numër shumë të madhë të punëtorëve, kemi mjaftueshëm fuqi punëtore në Kosovë? Shqo, unë e mendoj që po që se kishte mu gjithë rruga e ekonomive të vokla, se në Kosovë duhet me shqiu që është me bo ekonomin e vogël në fshat. Në mënyrë që fshatari, ose fermeri, ose një safaristi, të vendus të tërë familjen në punë. Për arsysë se ajo është busë familjes, unë e kom pasë disa vizita edhe në Itali, dhe i kom pasë që në Itali që ne mendojmë shumë të zhvilluar dhe është, por kur shkojshë në fshat, e shifshë një fermer, ose një punë kryshë që kishte një zanot të profilit të saktuar, i vishin të gjitha elementet aty, a ishte gjithmonë busë familjes dhe me familjen, nuk kryon të shpenzime me shku në punë, dhe pastaju këqen edhe fmite dhe gruja për të ndimun dhe një proces kur kishte ndë një urgjensë. Dhe ishte një ekonomi e arzakonçme, ata ja bishin kretë dhe në fund, vishin e mërshën edhe produkte në gacem të vartëshem. Format e tila, nuk kryon shpenzime shtes të veshjes mirë, të përgaditjes, e punsojnë shumë gjinin femenore që shumë edhe mazdoshme, e lidhë qytetarin për vendbanimin e vetë dhe e bënat vendbanim fshatora apo regionale, apo qytetit të banushëm dhe profiti është maj madhë përshka këtë shpenzimit i kanë matë vogla për do temë, që gjithë kush do të me pas i kerë, do të me pas me hargju benzin, me shku me regull, edhe në këtë rast e kryon edhe familjen operative që mi ndimu në këto procese. Njëtë në gjohë, mujnë me bo dhe sot me tritë. Edhe puna nga shpia është njona për elementeve që nuk kryon shpenzime shtesë, puna në grupë, ose në forma tjera e fuqi punëtore, ka jashtë ka një shumë, se ne kemi fuqin punëtore femnore, praktikisht shumë pak të angazhuar në procese pozitive të punës, pra syse s'kemi kriju punë dhe përpimtari ekonomike që atyri ju përgjigjen masë shumëti. Gratë në biznes, në përgjithsi, ka fillu me ndryshukja, gratë në ndërmarje? Që që gratë i kanë afinitetet dhe vetit e tyre pozitive, që në shumicën e bizneseve ato janë shumë qenësore dhe shumë fridhonse. Vetëm që duhet t'jesh i meqëm që t'ja epsh punën ati o sasaj që i shkan për shtatët që e kryrë mas mirëti. Nuk ban me adhonë punën e moshkullit një femrës, po asë punën e femrës një moshkull për asy se ata kanë vëprimet ndryshme dhe format të kujdesit ndryshme dhe jepen rezultate shumë të ndryshme në raport me nësi ahu pëndrimin. Për shumë, une shpesheri kom spjegu që sot shumica trive kanë kryrë fakultete të profileve që pastaj s'pëqajnë punë. Dhe ata po punësojnë përkosisht. Punësimi tyre përkoshëm është i damshëm për ate dhe për punën që e kryjnë. Pra sy se ata nuk jonë të përkushtuar të bëjnë punën mirë, pra sy se nuk e kanë kryjë fakultetin për atë punë. Por që e konsiderojnë të punë përkoshme që për fatë keqë për disa mundësot këtë jetën. Ekzon, gjatë rritjes tënde, po besoj i rritë në atë frymën e punës të nga babaj në përgjithsi, po se të kanë qenë ato këshilla që gjithmonë të kanë përcjellë prej fëmijë e vazhdojnë ende me të përcjellë edhe sot? Gjithmonë, babi, edhe sot dhe këshilla prej se që më konë moshë Kiani, do më thonë që e mbaj men vetën që në atë ko, dhe gjithmonë më ka jep këshilla, më ka të regu qysh punohet, qysh fornizohet, qysh bën disa loj kalkulime, që me qenë
me firma pozitive. Po kritikat më të shpeshta që ju ka dhënë gjithmonë, edhe ende vazhdojnë ndoshta? Mos del shpesh. Mos del shpesh. Që që kjo është kritika më vonë. Po ndekon pasaj në proces punës, a? Duhet edhe këzonin njësa me trashigu këtë që ka po thamon, që djali për babën gjithmonë është i ri. Edhe prindi mendon që nuk është i pjekun aq sa është momentalisht koha e tu. Dhe ka njëherë kujdesi i madh mund të pengojnë e proceset e kryrjes e punëve. Prandaj edhe prindi duhet thotë kështu, ashtu qysh më kanë ndihmu natyra, vullneti, ndjenitë e mia, le t'i ndihmojnë edhe egzonit, pastaj le t'i ndihmojnë edhe kjonit. Çdo formë shpjegimit që kryet si imponim, nuk përfiton askush asgjë. Të gjithë përfitojnë si debim. E prindi përfiton nervoz, ndërsa edhe fëmiu përfiton nervoz se duhet me debu një fjalë të prindit, për të cilën ndërsa edhe prindi mundet edhe mos me qenë në trendin e kohës. Une duhet me qenë shumë transparent, për shumë, une kur fëmijëve të mi, si ju kam thonë mësa. Kur fëmijëve të mi, si ju kam thonë, ku po të më shkunë, si dhe në fakultet. Ndërsa nuk i kom pyet as cilën provim e dhe, përveç se më kanë dregu vetëve tiju. Për arsye se nëse kom vete e ke dhonë, e kom qitë në pozitën e keqe, ndërsa ka ngel. E kështu kur më tregoj këtë vetë, tregoj shim vetë shisha që është të shku në trendin pozitiv, dhe mës për më thonë do njerë, e kuptoj shisha që mund për ndohë që mës për dhonë provimin. Njejtë është të e kam edhe me Kjoni, në japri ki foqin Kjoni të shumë, që që një par kablushe, një par modeli. Kjoni është ratu, së të mirë atë. Një par modeli, nuk e di ku e ka gjithë këj, po gjysh i vi pelqen, po gjysh i ti ka rotë është flokës, po mundë. Kjoni përdo këtë si bukurash, sot. Po, kush për ndëgja më shumë gjysh i a babim? Kush për ti flëtësën dëshirat pak më shumë? Atë modë të që? Dëtë. Dëtë, a? Nuk mund është me i ndohë, sotë co. Nuk mund i ndohë. Kjo i gjënë ty dashuri. A për gjyshën është quat dash... Nipi quat dashuria e fundit. Dhe dash... A është e vërtet që dashuria për nipin beset është dashuri e dyfesh, si që thonë edhe gjyshë e tonë e zakonisht? Êshtë dashuria e fundit për gjyshën. Pandaj gjyshi e tonë këte shumë, por... Nga një herë nuk mund të ketë supportin e njejt për arsy se natyra në ka kryu kësisoji. Unë këqyri për para, si që këqyri dhe Kjoni. Kjoni këqyri të armen e vetë për para, nuk në sheneve, se Zotje e ka kryu në atë formë që duke me shqyri për para. Djali këqyri për para se më këqyri mu. Këj kujdeset për djali që e ka për para. Unë e kujdes nga për këton dhe për njipin. E baba jam u kujdes për mu, dhe për të tjerët. Natyra e ka kriju në këtë formën e rrjedhjes familjore që ne gjithmonë kujdesimi për jetësisht. Ke djali mirë ose s'ke, që njërë që djali dhe nipi të ke një tardhme të mirë. Përndaj, në kohënat e hershme të ishin që kohënat e vështira, si që kanë qenë kohënat e komunizmit dhe kohënat e paraluftës dhe gjatë luftës, krijoj njërës të fortë. Njerë, si gjeni mashkullore, si femnore, për arsy se duhet me qeni furt për me dalë nga këthetat e okupatorit. Ndërsa kornat e mira, kryoj njerës jo fort-fort. Po, për arsy se e ka fjetën kur danë, shëtitën kur danë, shpenzimet sa danë, dhe pastaj kryoj njerës pak ma të butë. E njerësit e butë gjithmonë pastaj kryojnë kriza. E unë e pëtëntoj që edhe Kjonit mja bo mirë, po qëtë mund mja dhonë që ku me qenë një kohë e fështirë. Po e këzonin kur ka qenë i ri, po besoj që përshka këtë biznesit familjar, e këni angazhu, herët me punë, jeni mundu që me ja fut në kohë ka shto atë frymën e punës prej fëmi kur kanë qenë? Une pak në gjoj me të Gjerman që të shikëtaten, si ka bo të vjetë, e ka mori fabrikë të palomave të lekta, dhe pastoj mësje pava që përka dëshira, vullnete, por në nëva nga shreke, jashtë zakoni shumë. Dhe është që përta jepë edhe tiso fabrika tjera, pa kemë kom ngarkuë ma shumë. Se që duhet, po isha la ma bon halal, e halalin ma këthe në sukses. Egzon, si ka rjetë krejtë, prej fillimit punës, kuptohet që baba i ka qena e shtysa kryesore, po
Ka qenë vështirë për ty me hy në këtë botën e bizneset? Në botën e bizneset nuk ka qenë vështirë për mu se... E ke pas një shtyllë. Prindin, edhe mu më ka pëlqyer më shumë ti edhe e kom mëndru si thmi prodhimtarin. Edhe më ka flenë në zemër, ndërsa babi e ka po që to që une e du prodhimin edhe ja ka njësë gradalisht të milshu rënë rënë maqinat edhe të mi ble. Se që është thadhe ma herët... Më s'ka të që ti këmë dhomë me qëro. Ja, ja. Që është ka thonë edhe ma... Që është thadhe ma herët, prindi të djali kur nuk ka besim. Edhe gjithë moni do këtë pak që po banë. Që po ponan pak, se ndashtë o mësu dhe vetë me punu ma shumë, ose ka qepë, une me punu dhe ma shumë, po maqina do me thonë që mi ka epë, mi ka besu, ndashtë edhe se kom shgënjy, deri sot, po gjithë, edhe e ka po që mos me mlazdru dhe me më pas në kontrol, maqinat me qera. Të prej, prej atërë, ka fillu kështu me indogjerat, a? Gjermani, Gjermani thot, jenë në dispozicion të japë të gjitha, por du të më pakush një qiro, se qiroja është i farë obligimi, që duhet kujdesësh edhe për veti, po dhe duhet kujdesësh t'i kthesh pare të kredisi, ko morë për ato makina. Shpesher më thot, kur dhe më heka të qiro, i thonë për tjerë se, nështa për vetë qiro, së unë e presti, më më qaros muhe, se më më pagu, më më shpërbly djoli, ose më më bleti që ka djoli, është knesia me më dhe ndjetë. Ma shumë më ngëzën një dhërot e djolit, se ndoshtë se këtë pasonin që e kom. Pra sy se, është e anglishtët, edhe njerëzit e pasur, i këzohen dhërotave. Pra sy se ata është e vërtit, që nështë ta i kanë ato që në mendojnë që i kanë, por që i këzohen edhe dhërotës ndryshme. Edhe pasuria, se shpesher të ne pasuria përkthjet në paro. Paro me obligim, se me i pas ato paro në kontinuitet, kriot obligimi shtes. Edhe obligimi shtes do të mu përgadit që në momentin kur prindi është në moshtë të shtyr, apo është nuk ekziston më, duhet përveç të shikim njëse parove dhe pasurist, duhet mi të shiku dhe disa obligimet që i ka kry prindi. Përdaj, për që ta unë jam pak ma shumë funksional të ndoj që t'jem pak ma i kujdeshëm, për asy se në shumicën e firma të familjeve të posura, trungu familjar shumë shpejt përfundon. Për asy se pasuria gjithmonë s'jel degradim. Fëmijët e njerëzve që kanë, që nuk jonë të kujdeshëm, që prindi nuk angazhohet që mos më dalë deri te degradimi, ata e vazhdojnë. Ka shumica e familjarëve që janë jahudi në përbot, janë të njoftun për trungun e pandër prer familjarë. Për arsye se gjithmonë nuk i japin pare, askuj as për familjarit vetë, po që sa ai nuk është interesum të zhvillojë atë veprimtari. Dërsa janë solidarë, që nëse do në dikush më punu, përshkak që doj me ndër me rujt trungun komtar, i jepin edhe pare edhe me pritje të ndryshme, po jo falas njëherë, dhe unë përshta e kam një farë rigoriziteti pak, në menjur që trungu ju në familjarë të vazhduhet edhe për të e kionit. Po që roja për vazhdojnë ende, egzana? Po që ashtë, edhe kom qepë me njënë gjithmonë që më mësu, do me thonë, edhe puna që shtë edhe babi puna kredive që nesër mas nesër me ditë sa janë edhe do me thonë që e tenë edhe sakë sa e ki fitimin. Jo mere kredinë ose mi ka falë maqinat edhe ndërshëta shpenzimit i ka marë babi edhe mu me mjetë fitimin. Jo, se kjo hi kredit për mu. Se mu s'pa kanë pesu edhe ja kanë pesu këtina edhe për ata jom shumë i knashën që i kalonë edhe që ratë. Përmendet edhe dhëratat? Kjo ishte e që e fulla unë. Institucioni bankor ta është ka fillu me kriju besim. E si kryon besim institucioni bankor të një tjoll, i një arsimtarit, një profesorit, një mjekut, apo një anvise e marov. Pra ndaj, duke pos, hipoteken time, shumica institucionën bankore, kanë lypë garancion nga unë,
deri sa se kanë po që është në një rrug, edhe ma nëryshë se qënë të sofmite kapitalistave në venet ka vinë ato banka. Rëndaj, lufta e me dhe betia, edhe shëqërisë të nërë që, hajde të zavendësojmë që të papesu shmeri që ekziston të institucionet të prindi, pak, me institucionet ligjore shtetërore. Pra, sështë është, ne jem të gjithë të shtetit. Shteti ka obligim, qështë nga ka shkollu pa para, që neve nga ka shkollu pa para, pagesat e shkollimeve universitari, jënë vogla, nësa këto të shkollet fillore dhe të mesme, këtë papore, ashtu le të kujdeset deri sa na nuk e krijojmë një farë baze, për të cilën pastaj fillojmë të japim tatime shtetit shumë të nevojshme që i ka shtetit për veti. I përmendët dhuratat pak më parë, cila është dhurata e fundit që ju ka bërë Ekzoni, tregu që dhuratat që vinë prej Ekzonit jenë gjithmonë të mirësardhura nga jo? Ku shkon panajire, përveç raportimeve për shqitje, ma pjenë edhe ka i sanë pak shtrajt, unë nuk jam për të dhurus i saneve të shtrajt a forta, dhe nuk jam a dhurus, por dhe ato mëngëzojnë. Edhe gjithmonë i veshim i njerë për shonë që ma pjenë i majisë, unë i veshim i vilë, nëse mi pjenë këtë veshën e patikat e këto që kam i veshim pak, si unë pak ma të shtrajta, i kam dhurat prej Jollit, prej Krus, dhe të tjerve që mi dhurojnë për ditlindje. Për shonë, kërë kom ditlindjen, një pjesë e madhe e kolegëve më dhurojnë libra. Edhe unë i mbarë libra, ti i qesë aty në rafë normalirë të shkate dhe letëzoj për i tyre, po sa aqë sa kom ku, por aty është ku i e kam për ditlindjen e kaqë e kaqë, dhe ma shumë në zonë, nështë ta një lapë që kemi i dedikuar që bërë kisë për në matë e për së dhe tërë, po është një par kujdesi, pra njerëzit e posur i këzuhën, edhe ata i këzuhën dhuratave. Pa të shumë, Kjani, pëlqen dhuratat e? Po, pëlqen. Cila është dhurata më e mirë që e ki marë prej gjyshit ose prej babit? Mund është me vequ diqka, apo ka shumë? Shumë ka. Shumë ka. Qa ki marë që ta është dhurata më të mirë për ditlindje? Ki pas ditlindjen? Po. Qa ki fitu për ditlindje? Ki fitu shumë dhurata? Po. Sani në perro, no? Në të regon, babi, qëka i ka dhuru Kjanit për ditlindje? Sanin. Që shëhojëm në i Sani? Që e vogla? Sani PlayStation e vogla. Sani PlayStation. Po ke... Unë të regova Kjani, asë në shpes fletë shumë qëto, po potentojmë ka pak që heshtin e ti ta kthejmë në pozitivitet veprus. Që kështu punan, është zhjum, nuk lëshon, është principien, nuk lëshon këtu, duke që si shepo i shetë të gjitha, edhe i thot gjyshit, gjysh vledhen ata nipat, që i kom 10, edhe ju ja pare, se nuk shkojnë market pa pare, s'ka ty me kalu pëse nipat e mi, edhe ju ja pare që shtu, këthejnë, diçka më këthejnë, diçka se më këthejnë, vare qysh. Adin, e kanë bo pak një falloj principi, me ju të pru e jëmës me ju dollë. Edhe që ato të pak që mi këthejnë i marë, se jëmë duke imësu që me që ato pare që i ki të ditikuara, shi që me të pru e jëmë së pëtëtollë. Keni fillu prej tashme e mësime që dhe të shërvejnë për të rjetën? Po, sigurisht, po se përshon kjo i ka dhe fondin e vetë, e qesim, për shdo mu i qesim ka diqka që kur të rritët e të bënd 18 vjetë, se s'mut mi prej ka të para 18 vjetë, si alomi prej ku kush, në mënyrë që pastoj mundet me përdojrë për shkollime të ndryshme ku ka dëshirë dhe kjoj. Nështë ta po, aki s'ka nevoj mi prejka të eqë, po në gjyshi është të që mu kujdes që edhe kërso gjyshi me pas në i lek e të kërsyrë. Kjan, ke ndo një dëshirë për ndo një vend me shku me së djunë të ardhmen, apo të pëlqen ndo një sport? Ke ndo një dëshirë kështu tjetë përveç se me punu së bashku, me babin dhe me gjyshin, me ju ndimu? Sport mu më pëlqen, si përshamë, skijimi, futboli. Pëlqen edhe skijimi, a? Ke qenë skijim këtë vetë? Nonën skijatore, gjyshin tjetër e ka skijator, edhe përshë... është ndërlidh me njerë. Edhe mjeke dentiste, të vëdhonë që paka shumë, një ka trukën e skijimi, të është të nëse këtë skijimi, edhe në që është një sport shumë pozitiv. Përmendët që Kjani edhe në shtëpi është më i qetë. Cilët janë ato nipat të pëmbesa që janë pak më të zhumë shumë, që janë ndërsa më të zhumë shumë në shtëpi, kanë më shumë energjia? I kemë motërën, i kemë doa, pas ta i kemë edhe vlonë tjetër.
Kush është më i shumë shumë si pas te e kjanë? Ashtë dua më i shumë shumë? Po. Apo e përshëndej duen? Edhe princi është po pak ma i qetë, edhe një pa tjera, ke po kur punë bashkë, gëzohen, të morin, ljuin, u knaqen, e ashtë në kënishtë mirë shkojnë, ishtë shumë interesant, e që familjen tonë arri, mës me kryjue, me zveti përqarje, edhe qikat, edhe gruja ime, edhe nusja jonë si me qenë familje motrash dhe nonën. Ashtu e konsiderojnë edhe ashtu silën, nuk kemi as pak as një herë, une prej si është kemi martesën, nuk e di që një herë e kom të gjuhën dë një fjalluësje që farë të to. As pak nësi. Jo që këto e kanë bu paratëse, dhe nusja e ka pagat e veta, vajzat i kanë firmat e veta, punojnë edhe përfitojnë vetë ato vetë, unë i kom po të panvaruna, realisht kom pas dëshirë, edhe gjithmonë qëndroj që ata duhet të jetojnë në veprën dhe punën e tyre. Se vetëm ashtu mund t'jemi na mirë, nuk kom dëshirë me këqyrë kukush nga gjepim që ka pijep, unë i kom dedikue, për çdo javë e dedikoj, përveç pagës jep edhe diçka çdo javë, po mbi ato, e kom thonë që tu s'kemi marrëveshje tjera, përveç se si keni investime familjare në shtëpi. Edhe kjo anë që aty ta shiko ato të veta që i merë për çdo muaj, që masi ti mund 17 vjetë... Të t'i shfrizoj për diçka. Që shpi shërbejnë një pi tjetër, o qërdo? E përmendët që harmonia në familje është mbi të gjitha, po sa është vështirë kur je familje madhe me mbaj gjatë tërkohës në nivel atë harmoni? Aty duhet, une të ndoj mësë me bot alime, të ndoj mësë me bot alime, që ashtu edhe kam edhe bashortën që nuk bën dalime, si nuk bën dalime, mund është me majtë harmoninë. Se normalisht një vend ku është edhe nusja dhe arsimume dhe qikat arsimume dhe me afarisem të ndryshëm, duhet pak me pas disa qëndrime dhe drejtësi familjare në mënyrë që mësë me lijue, me në deviju se devimet e tila shkaktojnë, po une nuk i lejoj. Une, pam, nuk i lejoj, nuk lejoj, jo që si lejoj, kështu në formë administrative. Nuk janë hapsire. Por nuk krijoja, nuk lo mu kriju hapsir e ndër një mësë marveshje. Duke marë parasysh që angazhimet shumëta, punë të shumëta, pa dyshem që duoni edhe me pushume, bo ndo njerë pushime, uthime. I pëlqeni uthimet, ku preferoni me shku zakonisht? Normal që i pëlqeni. Masë shumëti që kom qep me pushu, do më konë, është mbjesh, do më konë rrugov, e kem një vilë që atje masë shumë të pushoj. Se këto uthime që thojnë pushume, pushume ato, ma shumë për të lodhë dhe së puna. Ma shumë... Po. Po, kjo anje, ka ndo një vend të preferuar që ka qef me vizitu? Zakonisht? Amerika. Amerika i pëlqen më shumë. New Yorkin. E shë vetën duke studiu, ndërsa në të ardhme me atë fundin që vetë përmendi gjyshin, ndërsa me shku me studiu, në të ardhme në Amerika, të pëlqen? E ke mendu ndë njerë? Pëlqen. Po për skijem, cilë është vendi jo t'i preferuar me shku? Ti përshkën nona. Bulgari. Zakonisht, atje. Së të rekylmendi për juve vendet që preferoni me i kalu pushimet, zakonisht. Une e kam një thonje, po pushoj duke punuar. Ajo është pushimi ju i më i mirë. Dhe dhe thonë, orari jim dhe puna dhe pushimi jonë njën punë. Pra, muj me qenë deti, por që jam i shtrim fizikisht, por që punoj me diqka ose me ndaj diqka. Edhe e kom bëhë si termë shtu, edhe ose përpora ka qenë që ata që kanë linë me datën një maj, se një maj është dita punëtorit, edhe unë thomë, kur linda me është me një maj u puna ka shumë punëtor, e nuk u puna dhe pak shpenzus, përno, edhe pushon, edhe përno. Edhe duke punu. Sotri Ramez e Gzon dhe Kjani, ishte shumë knajtësi me ju pas në studio të fundjavës. Faleminderit shumë që gjetët kohë, ju pres prap në studio, ishte shumë knajtësi për mu. E fandejt edhe për ju, shë besoj që edhe shqyqusit e ju i të shumët, dhe jenë të knaqër nga ato dhe në disa institucione që mund të kontribuaj në këto zgjedhje për rinjën e ju, si qeni ju, dhe shumë tri tjerë që pisho këtu. Rëthjush, në mënyrë që çdo kush bot i pavarur për jetën dhe veprimin e vetë. Faleminderit shumë edhe njerë. Të dashur shikues, ishim bashkë me një bisedë shumë të këndshme, bashkë me zotrin Ramiz Kelmendin, Egzon Kelmendin dhe Kjan Kelmendin, ne po vazhdojmë me emisionin fundjavë.
E si çdo fundjavë, tani është koha që të vi Erisa Gashi, bashkë me kronikën e saj Beauty me Erisën, ku çdo herë na tregon shumë numra të mirë sa i përket grimit. Përshëndetje të dashur shikues të fundjavës, po shpresoj që keni pas një fundjavë të bukur deri më tani dhe ju kanë pëlqyer materialet e shumta që kemi përgatitur për juve. Tani kemi të rezervuar një intervistë shumë interesante për juve, ku kam një mysafire shumë të veçantë. Është kënaqësi që ta kem këtu me mua Valire Zenelin. Valire, Spodi, vala. Nuk don shumë koment. Don koment, edhe pamja ime tregon dhe grimi jem tregon gjithçka për mua dhe rreth meje. Kështu që të falenderoj shumë Eris për ftesën që ma ke bënë. Siç po e shene, jam gati. Një grim te. Edhe një grim i veçantë. Art në veti. Të lutem. E praktikoj zakonisht dillëv që të grim. Ku shkem peshkem. Okej. Okay. Se diqysh e trem peshkun a din edhe ja bën hajde. Po. Se ja bën me vetull. Okej. Okay. Interesante, nëse, po besoj dikush... krejt peshkatarët kanë me ta po, marrë këtë e një. Po, dikush menon që shtaj në qërpek, më smenoni. Është vetull, natyrale, e këthyër, në po, mënyrë specifike. Po, vetull se ka dhe... Po, ka brëm, po. Ka mesh, ka këthim, edhe sot kena vendus një fenirem që të tjashtë një abo vetlav, edhe duket për mrekulli. Të dashur shikues, nëse dëshironi me pa si Valira ka arrit këtë super grim, një trend i pa diskutueshëm, dhe si unë e kam bu këtë grim të thjeshtë, se tash me krasu... Si grimi s'kisha për një. Vazhdoni me në ndjek edhe me po hap pas hapi, si mundeni me arrit këtë super look të Valirës edhe këtë lookun tim të thjeshtë, do thoja. Me 4 produkte. Valira, pytjën e parë që duna me ta bo është, a ke na e far ideje që shbohet grimi aveç? Mendoj, hajdite. kom ide, dhe më thonë, ideja jem është, i kopë që të ndyjat edhe i bëm bashkë. Kështu e përgaditur pas ke arë, pisho do? Po, jam e përgaditur, por nuk jam, në, sinqesh, nuk jam shumë kështu e grimit, po të ka dhe i drejtë, se në e ma shumë e preferuri me kështu natural. Po e shro që edhe ta është i ardhë shumë natural edhe te për e bukur. Me të vërtet, e vërtet, edhe shumë mirë që i ka që hopë. Po, nuk, sinqeresht nuk është që përdori shumë grem, se nuk e di kom që kështu, më duke që lëkurën e lenë ma të pasër të dhe merë arë, dy qështë tyra ma shumë, se na dhe punën që e kemi, dhe më thonë, në teatër e kështu përdorim te për shumë grem, edhe për qatë arsye, dhe më thonë, e leo me pushu. Ka nevojë kura pak me marë arë. Na trego pak si ka qenë Valira, këto dite fundit, me qëfar projekte je duke u marë për ata që nështëta nuk kam pas mundësimet për cilë? Ditët e fundit e mijat kanë qenë... Tu bo kështu, ishte i kishto se u lyva. Mënova që është pashtet, po ju. Nuk po bojka. E, përbohë për zbëjke. Ditë e fundit, dhe me thonë, jam marrë ma shumë e teater, kom pas të angazhime, kemi marrë pjesë me një festival të teatrit për fëmi, me shfaqe për fëmi. Po. Edhe ma shumë jam të për shumë e të kalzu si drejt, se e kom pas një periud ka gjatë nga rkume, dhe me thonë, diri sa o kom besim big edhe kur dol prej bigit, dhe me thonë, ti për stres edhe nga rkes, edhe ja kom bu skip kitë sanat. A, tash po e shijon daljen e besit daljen. Një qimë vërshena. Nuk jam të e shiju. Daljen, po tash edhe u përfundu Big Brother krejt, ves? Nuk jam të e shiju që është ma e keqa se do më thonë që jam të e pa besin. Ma shumë e kom pa sa u kom big. Wow, pse tash wow, angazimet e besit, a? Angazimet e shumë datë besit, do më thonë ti për pak jena të u pa edhe me pa di që se shëtë qëtë nuk... Nuk e kështë elon me hia. E di që gjatë kohës që ka qenë becim brenda, e kemë bështetë shumë edhe e di që je konë shumë pro lojës që e ka po besi, a e ki këtë mendim edhe tash që është përfundu bigu? Po, unë e kom të regu edhe me një intervjist tjetër që dhe më tonë momentin që besi ka vendosish me kom pjesë e bigut, po. Jem pajtu armët e gjitha,
Edhe i kom thonë për e mi e ki vetëm për krahje dhe fjalë miradije. Edhe tani, që shto të lajt me miradijen, a e mërmalin pak, edhe tash lujti. Tash u bo vip i vërtet edhe s'ka ku asë për gruan e vetë, se limo për shoqërije. Më thonë edhe s'di pse sar vite ti, më thonë edhe në emisionin e kalum kër jam konja manku të përbesin. e ke një energji kështu shoqërore që të lenë me mi qahallë dhe mu shfry. Shfry ju lirisht. Mi ka bledin ato. Por e shumë e vërtet. Herën e kalum i anku që nuk po të blenë lule aq sa kishte dasht edhe... Sa kësha dosht? Kur? Ani dhe një farë për mirësimi, bile një herë. Ama kjo të regon që të ka dëgju. Ka dëgju, ves një herë ka dëgju. Nuk e ka vazhdu dëgjimin. Okej, ta shpresojmë që e dëgjon edhe kësaj rove edhe... Edhe rrën të shpi. Me nejt ma shumë unë shpi, bes e... Bolt e ka marrë molli valirën gjatë kohë që ke qenu në big, tash edhe jashtë a bigut nuk peshe. Se ai shumë i angazhum. A e kështë dorsht a pësoj të kam pyët se a e kështë ndru në her vendin me Besin për Big Brother me Nejt, a e ti me konë më renda? Qërë Nejt kena pas të tesën bashkë me shku aty edhe... Si qeft? Si qeft, po. Edhe jem shumë falendru se vetës time personale që nuk kam shku se unë jem pak ma temperament dhe Besin është ti për ma i qeta, ashtu edhe ai i duran depresione, do kështu në nuk jam, duk në hasë shumë e mija, adin, e, angel, angel. Po në vete, jam një djalli për te. S'kisha mujtë, dhe më thonë, nuk kisha mujtë me gjithë harmoni. E kisha pas për shtypjen që te e kisha kall atë. Ne kisha kall, po kisha borë. Negativisht, ta? Jo nështë negativisht, po isha borë se s'duron, atë më thonë, asë nuk e duroj pa drejtsin, asë diçka që më vlanë, diqysh nuk me i pa e thonë. Big Brother është një farloj nervash, është te për luj nervash. Qetësi edhe Besi e ka pas atë qetësi. Besi nuk asë njëherë nuk është dollë jashtë vetës, asë nuk është dollë me nëjë situatë, me ngritë zonin, ose diçka gjithë u konë shumë i qetë edhe i ka shiku situatë, amnyrën ma qetë mundshme edhe ka analizu situatën shumë mirë. Nuk e di që shka mujtë me, në fakt, Besi është natyrë që është tipër i qetë, ashtu edhe ka shpia njëjtë, është dhe me thonë, nuk më ndryshan në i sanë kështu, edhe ka shpia, po... Nuk e di, unë veç të e po Besin për shamë dhe të i po krejt ata që jenë konë në mrenda në Big, këtë e shonë zëtë lëmë këta për viti. Ku pe gjinë? Ku e kanë gjithë këtë vëllënet, edhe ku pe gjinë që të furcë me posë që atë dërem ti për të madhë. Tash prej përfundimit Bigut, daljes, të kejtë banorve, ke majti ndoshta ndo një kontakt gjatë qasaj kohë e di që e ke përci dhe ke përgra dhe Edonën e... Po, edhe Luja Edonës më ka pëlqyt. Ke pas mundësi me taku Edonën? Në fakt, Edonën nuk e kom taku pas dalis, disa prej banurve i kom taku, ose edhe ti për më kam përmendu, më thonë, Big, ti që më Big e kanë e më thonë, pse a i një të folë për mu? Lem, nëse, di që shë më dëke shumë e te për ta din, e te për sës nuk kisha qef, ashtu të nkuon të më përmend, po normal, ata e kam pas për mirë kështu, që shtojnë në kuptimin e mirë të fjallin. Ata e keshin kështu komente të tjepër pozitive, po unë e kom një problem që vetë nuk me po në ekran heqë, do më thonë, nuk e këqyri kur. Musë mene që kom me po vetën qëtë. A, okej, do me thonë nuk e për cili. Ja, nuk e për cili. Për të në kështu që me më vetë. Më në ta bëj skip. E kom tjepër problem të një dhe emnin tem, kërë e një të tu përmenë, thamë, o, zëtë pëse mu ju, kush në menja nuk e di pëse e kam, edhe pëse shumë... Kom të gjuj që shumë aktor, artista e kanë të njëtin, sen? E kanë shumë problem, edhe pëse nështëta nuk ishtë dashtë... A e ki ma shumë e paracitjen, a dikush nuk e pëlqenë zërin e vetë, kërë e shë... Këtu duat të dalë të zëri. Dhe me thonë e kom tjepër problem të e një vetën të folë, edhe... Dhe më thonë se cilin herë thëmë nuk kom e full, Valire më s'fonë shumë. Valire kujdes që e të full, në vërin dërvista maje vetën, për që shëtë e të e marë malin është. Jo, e ke vetë natyrën është, je ma e gjallë dhe... Je ma e gjallë dhe eksplicite. Në po, i... Kur jemi të qenurit eksplicite, po besoj që kohëve të fundit ka marë shumë buje dhe roli jotë si Zebahatia. Zebahate. Zebahate. Që me të vërtit, këthy tabu
për shumë aspekte, sepse nuk janë mësu publiku i gjërë Shqiptaria ta shohë një femër me një rol në thojza vulgare apo gjuhën që e përdor. Po mendoj që edhe në jetë përditshme, shumë njerëz nuk e kuptojnë që ai për ty është rol. Edhe mendojnë që edhe ti në jetë përditshme ki një asnjë lloj fjalore, në shoqëri. Me po ti dihemi në tam, shumë me thonë dhe marrën e. Së vahate! Do me thonë njën të papërshtashme për ekran ato. Atë kam pengu që të kanë paragjiku në një asit loj forme, pra që me ndojnë që te edhe njëtë përdeqme e ki një asit loj fjallore. Na krejt e dim që je shumë fani edhe i mishërën shumë rolet e tua. Une që kom pasë rastin me najtë me ty edhe në përdeqmëri, i ki disa role shumë fani që i mishëron komplet, do më thonë, duke që jetu najt me 10 persona të ndryshë. Edhe, ndoshta publiku nuk e ka të qartë që edhe Zëvahatja është një roli jote, nuk është përditshmëria jote, nuk është Valira, është edhe një jetë përditshme. Po, atë që është në fillim, së do mos tepër e kam paragjiku, se njështë të mendu edhe që unë jetoj në Gjermani, edhe unë jem e vërteta, po kuptan. Po. Edhe nuk është kështë më parem një jetë e kam, që nuk i marrë shumë për bazë fjallët e njerëzve, se të qysh i ka orë mundësia se cilit sot me kap edhe me komentu edhe me shkru edhe me shprejat më lefin adin. Po. Rjetët sociale po ja japin gjithë kujtë atë... Po japin gjithë kujtë që atë mundësi dhe që atë drejtë kisha me thonë thujza, dhe me thonë e kom pasë edhe një rast me një... Jam një zoj, me një zonjë e cila më ka shkru një mesaj në TikTok, një mesaj kërsnus, dhe me thonë. A dhe në pëmjen palidhje nuk më jasë me të regu që atë mesaj që që konë ti për kërsnus dhe nuk është asë për televiziona e pjesë, po dhe me thonë që ajo është e vetë mja që mi ka atësaru ashtu ti për nirvat. Po. Edhe si e kom po, me njerëja kom bëhë screenshot mas pare. Po. Edhe ma ndevi që aktiva, thashu në ti përbish mina mu pa në gjithë. Thash për kërsnimin që për ma bënë, dhe me thonë, edhe ti qysh një grua, po dhe nane fëmive, se hinaja kontrolua profilin. Edhe i thashu në ti këna mu pa në gjithë. Dhe me thonë për kërsnimin që për bënë qëfar u rejti, po ndjel ti, po ndzit u rejti edhe po, dhe me thonë, pa një me më shqetësaj, apo edhe në qysh mundet një nanë, mas pari me shku diri në qatë pikë edhe me shku që asi mesajë, apo edhe në... Po, e tepërt. Tepër ke e tepërt. Për një rëllë, që ti fatjesh është puna jote. Po, është puna jem, cilën une dhe me thonë e kom zjetë shumë më ati profesionin që une është tre, dhe është prej profesionin që e du mas shumë ti edhe dhe me thonë, kër është puna dhe profesionin nuk kërsi e në asë njëherë. Edhe më ndek, mas si me thonë, mas një gjysore në isen. E kishtë e shri, me thonë. E ka fshi komplet, o dalë komplet prej këtë rjetët sociale. Se më ndek e hullumtova dhe me thonë, me thonë ti, o i zoj nëse jeton pa që tash. Pse e mërë mundin, apo din me bo sen... Sot është, edhe kemi sot kuën që ti mundesh me zgjedh vetë që apo dëmë ti me pa. Shumë e vërtet. Momentin që ti hinë edhe e klikon një sen edhe e për cilë edhe i din komplet batuta cilat na i kemi në serial, të me thonë... Nuk të pas ka pengu qatë shumë. Nuk të ka pengu, apo kuptën që kjo është e zinë. E pas kesh i qunë nga fillimi dhe i në fundë dhe... Komente që mas shumë ti më pengojnë është... qëta fmi dhe një me nëjë tranu. A den, thu ti që i nga të shku në atë të shpia, hajde këto këqere që ta për të thama, për den. Mas pare, fmija nuk e kam vendin heq në rjetë sociale, ashtë ma te për unë TikTok, se zakonisht batutat e tua janë bo shumë virale në TikTok. Nuk e kanë vendin fëmija aty heq. Heq, du më thonë ajo? Sepse nuk mundesh me kontrolu algoritmin etik ku të qka ju shpashit fëmive tu. Shansa. Edhe normal që mundet mu ekspozu ju vetëm në këtë loj humorit të zi, po edhe në shumë gjëra që janë... Po dhe problemi që ndranë bashkë të prindja, po dhe nuk e kuptojnë që ata njerës që problemi është të ata ju të na, du më thonë. Se nuk pët a detyraj me po, plus që është plus 16, du më thonë është paralajmërume. Edhe për YouTube, për shkak se e ki YouTube Kids, që më dhesh me instalu fëmijës të ndë edhe mos me... Edhe ju veç për emisionin që na e kemi. Po ti aty gjenë, që ka zgjenë YouTube, apo edhe në dalim video e video. Kështu që ajo është, unë e menoj që është një defekt i prindit, cili alejan fëmijës vetë me pas qasje 100% në rjetët sociale edhe në internet, ku sot të më thonë... Po, sot është e fa mundur të. Kale, në gjyve shpak së të bërë. Në gjyve lirësht, në gjyve. Kjo këka shumë i mirë me hangër me bukë. Po, kjo pak si qokoladë ndështë apo ta që në malin. Jo, që të me prengë, dhe gjyve shpak të qenë. Lirësht, mundësh me... A, në gjyve bashkë? Në gjyve, në gjyve.
Pak u në pak se. Andra jam është një prek shminka të Elisës. Elisa ka te për shminka. Gjeresh. Ku me ta në gjybe, Lusk, të ja prish. Nale është kja, kuku kja kaka. Së pëta preki, hajtë. Lesës jam të ta prek. Le, hajtë, së pëta preki, së pëta prishe. Ideja, në fakt, e gjithësaj kronikë është që ju pa tjetër duesh me ditë me bo grimin. Falendir që po më vlerësan. Profesional. Falendir që po më vlerësan edhe po më kalëtën direkt që s'di me bo grim. Po munduna me kom pak reale, Malire, se do sa me po shien. Nuk ka nevoj shumë i komentu. Erisa, dhe me thonë, na manë shkollë për grim, se kena pasë edhe një tem bashkë edhe dhe me thonë, veç shminka të Erisës. Pak kështë, kur të kom shti edhe ty me menu me ble shminka, atëherë une... Veç kur e kom pa vetën, s'pe përmeni me bu marketing atë ku e në konë, e pa është vetën me durët mi atë hitë bleva shminka. One, bleva shminka. Blerjet ma të mdoja që i ke bu kanë qenë në... Atëherë kam qenë milionere. Po, do me thonë, prej ati udhëtimit, do me thonë, si kom rrinë në Kosovë, mesazhi i parë që e kom marrë është ndëruar, keni eskaluar, keni vënies borxhit. Mandej, ndëruar, duhet të paguar një të bërgj. Dikur e shumë shep kështu, o ti që i ka për na i vjen që të parës. Apo të vina në shpe, po marëm na i frigorifera që ato që gjena. Dhe me thonë, në halon nuk s'ko marë mundin, ose që qysh me thonë, s'ko marë gudzimin me shku me na i otin tjetër. O Allah, keni me dek të kesh, me mu që farë grimin të e po. Na, s'po të pengoj unë këtë aspekt, se përsho që ke arritë një pjesë ko gja delikate e grimit, lajneri. E bën lajneri në më përdit shmëri, unë të kom po me lajneri dhe realisht ka qenë shumë mirë, nuk u konë për me të lajneri. Nuk ka qenë për të hudër të poshtë. Du me të tregu një rast. Thonë e prita edhe me shku këso me bo grim profesional te përse nuk të pëllqen vetja? Jo, më duke që dalë te për prej vetës. Së di ma ka ja pëllim e Allah një vetë besim që me bukur, vis dalë si qurë qërtë. Edhe i e valire. E shë vetën të e marë malin edhe keshë me shku me besin me një ahengje. Jo rej ahengje, dasma dhe me thonë. Nuk i preferana? Jo, heq. Ma shumë i falendrej njerës kërë së më ftojnë, se sa kërë më ftojnë. Edhe isha te për në presion të kuhës, dhe me thonë te për. E nuk bëjsh arahat me do flukë, se s'mi boni aja qysh doshta one, e kështu më boni pak si grua, dhe nuk është stile jemi aja. Po. Edhe tu mundu hajt thash ti ndreqi pak edhe i prisha krejt, se nuk e thëm haberin asë në flukë. Edhe marrë one me qitë lajnirin e lisë. Okej, qëta e bona perfekt, ke shumë nice. E mora qitërin, veç pak ma trash. Tash hajt e barazoj këta me këta. Vesh shkrike, krejt ka po. Jo shkrike, din vitla e kom bu. E i thash besi që tash a dalim qështu? Tha jo qështu me mu nuk del. Edhe besi nuk të pranoj në gjendja. Dhe me thonë asë besi nuk më pranoj, sa nuk është që janë në menë në fërshë kështu grimit. Në fakt e edhe preferan ma shumë pa grim kur jam, nuk e ka qef. Po, si shumica e meshkëve. Si shumica e meshkëve. Edhe dhe me thonë eskaluva qatë shumë. O da është me fshi krejtë sytë, e më bënë në ti për koqë. Edhe këto ka paku i synet, edhe sytë më renda, se i kom ti për ndishëm sytë, du më thonë. Jem shku në adasëm, se me shku prej nëj gjenazë të bistik fakit. Të lëtu, edhe ti për keqë më një. A fillojt pastaj e pytja, a je mirë, se zakon është? Me një herë atin. A e një për lana i sena? Si ju të rritë, atëherë i në konë të rritë, atëherë, para 800 vjetë. Edhe një problem tjetër e rrisë e kam që, dhe me thonë, qëto vetlat nuk dimi... Një regulluan. Qërpik nuk dimi vënu, se nashtë adhe nuk është të interesu qatë shumë, po për këllë të qatë qërpik për shambull, kur një temë s'këm ditë mi vënu. Që s'di asë me hek për këtë ujtë. Tërheqë, tërheqë. Atë blemi kam një tri parë treja. Që... I blej, kështë adhe, në thamë, u e sa mirë mi blej. A një shohë që jemi a është ekspertë, 130 të e vëzit kjerin i bënë qërpekt. S'pja përmeni, e jemi nëse pedim kush është. Pedim kush është, po besaj. E kema atë kjartë, kush... E kemi të kjartë. Kush din mi vënu qërpekt të... Të me thonë, ajo është njëri me super fuqiko. Që ata shonë e në vëronë... Se se për që pak shohë që me të mësua, diqka, në kotë lirë. Ska nirëve, mëne. Mlynë ka njerë për shfaqe, edhe për do paracitje që i kom kështë ekstra që pritoj me shku mlynë. Ta shune më vranti mu,
dhe me thonë për që di atë qëta me qitë në fund, atë qëta. Nuk e ki i dina. Dhe me, më shtash me pik spore, mëro. Pik spore, pik spore. Pik spore, hajtë në sëmë nëjse. Sune aplikon, po janë gjitë në gjitësin. A po gjitë janë këta. Këta zemër jënë me në gjitë. Nuk ka avancu qërpiku që sa. E jo, janë dojnë. Se nuk e kom nu njerë, kom pas me në gjitë. Kështë ka avancu në isa në kështë në gjitët vetë. Ja, ja, nuk gjitët vetë. Nese, ka, nuk është që s'ka qasi modele, po Kosovë s'ka në bri hallo. Dhe më thonë, po egzistoj ka na, unë e kërë në hap me kur me... Janë edhe disa me magnet. Oh, me magnet. Që nuk i nevoj me apliku në gjitë, po... Ose që ka në gjitë. Qa, unë e këta e kësha përdur me kap në i zarë, fa në i sen. Shumë... Për ta bli një herë do, edhe... Nuk desha që të në gjithës me apliku, e bun ati për trash që tu. Bë thonë mita, pa qërpik. Mita. Ma kesh ka kushka, ne? Ma kesh më uve zhdikja. Që shumë okay. Të e kap. Pik delikatese në kam grim, hish. Du është me përhap një trajt, shumë për gjatë gjithë. Koka, po, koka mirë ti me himi pa pak disa video që i kam bo ku të regoj që ish mi apliku i qërpit edhe me të ftu tani na prap. Duesh me lonë mu musa 30 sekunda. Ky është gabimi... A keni kojo? Më... gabimi me fatal që bëjnë me qërpikot, me qërpikuat, është që nuk e leni më tha. Njerës amatorë në gremë. A bëjnë me femë kështë me tha? Ja, mund është me lënë veç... Kështë natural. Që dëmë... Tharje natural. Që dëmë fryje ka baj, tiret ma shvejt. Tani e aplikonë në sy. A më po bëj ka dhe për vetë, lakja? A bën? Me këqyr hëllohol, bën ashtë... A bën, a provojmë a bën për vitla? Provo. Ti zgjatë vitla, ndoshta pak. Bashka me provu, masin këto të si zdi me vnu, për vnaj qëto. E ke ma let mi a qëllu me vnu në vitla. He, qërë edhe kom zburu një stel të për tri. Wow! E ke zgjatë vitullën edhe po duket shumë natyral. Vitullën? Ja, bre, tash, kush është të marqë të me kamirë? Ju ndzo, të ma kopju stilin. E qërpi qutë, atëherë do të keni punë me mua, të drejta të autori, ani kam me të mërë. Vesh kur të pshe që është bo trend. Ama, adin qysh se o bo edhe një trend, që ajtë rindi me lajnerin, adin që e qesin një qëtu edhe një përmi. Po. A i, që ta ka zvalu dikursion? Jo me bindon, adin se ja ka huqë fort kështu. Edhe ka thonë për bëj stil, e vërtit. Ai është një grafik eyeliner i quhet, edhe emrin ja pas kalon kur të mendosh. Kur të mendosh. Edhe është si mi bëu dy linera në një. Do më po vazhdon me këtë... Nuk, unë nuk e ke dorë nga vetë. Po komentoj ma subtje këtu. A që, ju lutem, nëse nuk do një të gaboni, e keni formën, se si duhet t'i përdojnë në mënyrë të regullt, qërpi quhet. Okej. Apo t'i pas ke matë mira, Luqk. Unë i kam kështu treja, gjithmoni prej para prakesh, se duhet mja përshtot pak. Oke, e veç ta se lash më tha. A mo s'po me besu që po funksionaj ka qka. Ti për naj s'po duket. Shumë vetë. Jolu! I ke zgjat vetullat. Vetullat. Me një form shumë natyrale. Ko ka ti për interesant kështu me po. Ha? Po. Një farë hutin vete. Aden. Po besoj nëse sa ma gjatë që ti mbojsh, ja fillu mu adaptu. Po, edhe që të treqen të mbëllqin, është në artistat e kemë pak shto... Po. Se mu pëmdo këti për najsë. E bishën të qashtris. Më falë teta, bëjmë me ta marë që ta... Po, lirësht, qka do mundesh me... A hajmë bashkë tetës. Ti huazoj lirësht. Unë pivnoj ashtu që si që duhet me u apliku, se... Dhe me thonë, forma e duhur është të risakt, ju tonë. E thojmë gjitëse në 30 sekunda. Kjo ka vakt, bla qka. E thonë, 30 në... Ani, qërpik, po dishe mi ly me maskar. Qëta, mo, mës di që edhe që ta unë nuk e di që ati me po. Dhe me thonë, njëri që se ka habirin, jam unë. Që vetullat nuk i prej ka hesh, dhe me thonë. Se intervenuva me qërpicet. A mo ti për style po duket, nuk e di.
Edhe mu po m'pëlqen. A do t'ju pëlqej juve çka ide? Sinqerisht është më pëlqej. Mua ashtu më pëlqej. Unë jam gjithë pro me eksperimentu. Shumë interesante kur pa për nai kështu nai nai event më special. Për shembull, a din ç'është kanë mikqyr do kse do sfilata që i veshën do do foli e aluminit që është po. Ç'është bën më më patjetër. Me shku, me shta çerpek. A je edhe ti mendimit që çdo marketing është marketing i mirë. Nuk ka marketing keq. Domethënë na mësojmë edhe na aktrem këto se në vitin e parë në fakultet kemi edhe detyrë, domethënë marketingun. Marketing të keq nuk ka as edhe një herë ë. Me një ën fund, as edhe një herë. Unë jam duke e apliku blushin. Blushin, blushin. Apo aplikon edhe ti kismet. Pak blush. A jem qëto halo? Këtu jemi. Bilit kisha pas me shku diko me këtë grim. Profesional që e kombo. Po më vjen... Me këtë grim super profesional që e kombo. Po më vjen keqe duhesh... Kam u lo. Me... Me largu grimin e nuk ta she dikush, se me të vërtit është art në vetë vete. Tash për te jasoj në që përbujnë në hajgare dhe është shumë e vërtit, për një me nuk është që di shumë adin me bo grim, po të qysh menaj që njëri qysh një jetë rahat, du të edhe me bo edhe grimin, apo edhe nësës... Do në thonë ti qysh të bo një jetë rahat. Unë që shumë ajsh. Se po ata dhe një dy pytje serioze me ti bo, po tash... Hajde, jepja, a te deshi setrën. Nuk po dija... Bani, bani. A të merë në kush seriozisht. Se deshta më ju këthy edhe pak profesionit tënde dhe me diskutu pak një qmim që e ke marë në preshirë. Që shumë kuqë para blashit, ashtë kom nevoj me qitë blashit. Aktorja më e mirë dytësore, do me thonë kë talenti jotë po vlerësohet edhe prej kritikve profesionalve, nuk është që jena të e paveq na si njështë të rëndam. Mërë të blashit. Po, e imi konë në festival, dhe më thonë Preshev, festival i komedis, edhe të qysh heq, adin ku nuk e pretë një sen heq, unë e se kom pritë. Edhe, dhe më thonë që adit nga kemi utu për Preshev, imi njës te për heret, me autobus kemi shku të organizum prej punës, dhe më thonë, me skenografi e me krejt ato gjërat për cilëse. Edhe konë adit te për ftaf, dhe më thonë që thujnë, hiletin e kena marë na, që adit. Edhe u veshëm ti për trash ashtu me shku në shfaqe, se ftoft. Edhe ma i keqa ka që kem ti për unët. Do më thonë, kemi jo ngërvish me nxes, edhe krejt dita, edhe plus para shfaqes një dy orë ti nuk gudzan me hongër bukë. Do më thonë, se të nga rkuat organizmi, diafragma, nuk mundesh me interpretu që ashtë mirë. Kemi edhe na sfida tjetës. E shësha burekon, valavi që këshësha. Edhe për fundoj, na ishim natën për mbyllëset festivali, do më thonë, shfaqa jonë. Edhe na më nëzës preqëshim me përfundu ceremonia ndamjes qmimit edhe me shku me hongër diqka. Dhe me thonë, kitë nga këne ishin zortë aty. Edhe na pret, hajde mu, hajde mu, hajde mu. Dhe me vish për vetit, së preqësha. One me një duks, kështot se di kujna për djemve ja komar, një këmishë, një diqka, vish të vish sa ma trash ashtu. Dhe me thonë, paracitja të zero. Edhe në që asë me ble buk nuk shka njëri, që asë në që më shkuane. Që shë kom dalë në me marë që atë qmim. Do me thonë ti hiq asë një ide. Hiq absolut, se kom pas asë ide, në asë në asë kërkush për ekipës, apo den. Po. Edhe, në të zë e bata të të në kuën, hajde ma shpejt, hajde jepi, edhe, qa do që ndojsh në ta shmem, na i përmen që mem në tonë. Valira, haji, e zeneri, për shambull, ose diqka, apo den, për shfar do shmimi. Edhe, kur ka thonë, a i përni me atje, Valira, haji, e zeneri, ta këna njës krejt me kesh, edhe unë, falendit, adin të jabu kështë një herë dëmek, musë më zërri punë, që atja se jem katastrofë. Edhe, eftojnë Valira në skenë, Valira si idiotë, të me thonë, me do qizë me trasha dirin. Edhe të dalë të ujpë në skenë, të ashtë së më galdëshit ma herë, të ashtë se kësha ditë bile mullëa, në i sanë. Të merë, dhe me thonë, jem konë, të merë, e kom marë qatë shmem, edhe, dhe me thonë, që e prit janë skenë, dirë, se e nda krejt shmime, dhe konë vdekje për mu, që kanë ditë me malut kolegët e mi për e atjetë. O, zëti madhë, ama kështë e me knasht të i për shumë edhe... Edhe për ty pas kam metë si një kujtim interesant. Kam metë një kujtim të i për i mirë edhe interesant edhe... është një ndjenë kogja e mirë, kur vlerësu është për punën që ti e banë edhe... Të qysh të jep një farë motive, me vazhdu edhe... Me punu kështë halama shumë. Unë mendoj që...
Realisht ka qeni... Së thash më spëmënët që i ka dok në shumë. Kështu me të këqyr, jetu dok... Nuk jam keq. Nuk je keq. Nga më njësën është anë kamirë nuk dok në bukor. Amo kështu live të shashtrisi, po. Shumë bukor. Se jam edhe gjate, jam skenike, jam kreti kam. E të kompletuar. Seriozisht një famën e kompletume. Pak me që ta vetula, nashta nuk... Nuk është shia e gjithkujt. Po... Amo që nëse... Po të premtoj, që shumë shpejt kime po dikon me qëtë stil. Unë e jëmë të prit, edhe si ta sho dikon me këtë stil, unë e kume qenë e para që kume komentu, Valira e ka bërë e para, apo angles... Kështë bërë e para? Valira apo dikush tjetër? Artistët në fjale, e që t'lapë zë më thonë, që kjo nuk është në gjyra jam që e përduri. Apo dëshirën diçka ma të mbëllët? Ma të shë. Që ta tregoj pak qështu. E jo, së më rënë mira sa ja. Po qëto e kur butët njëre? Që kja? Po që kja ma e mirë. A i ndrojnë atite? I ndrojnë. A i në zoj e po? Një për një. Së ta këthejmë o kur. Kur e për gjithë? Unë për vetë e grimin e përfundova. Ta shë jëmë të të pritë ty. Po së keme me të gatë qëto. Të më pritë. Krasim, qysh thej që nuk din heq, ko gja do... Me të këshyrë dhe ishte ko gja një pa. Pate. Po, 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 u, që ka më qëre. A ma leta kësha qitë një flipët, kaldoj. A je e mirë edhe në kuzhinë, Varir? Jam. Veç ma ka bo bajat një shu që jam, ja se... Atë shohë që në fjallë zakonisht nuk e marëm shumë si shambull se dekorajohë me të gjithë për... Dhe me thonë... Gojgja do aspekte, kështu që... Unë e komendu që jem... Në fakt, komendu jo, për një me gatu i mira. Nuk është që di me dekoru, ashtu me finisë, detajet, me bo, po... Shia eksistante, unë, në shqim. Që është kryesoria. Po, që është kryesoria, edhe... Dhe me thonë, që ato që ka di me gatu, e gatu i shumë mirë. Ja kam dorën, kështu ka gjagatimit, po kër vjen puna të ato detajet, adin finisa, me shtru tavolinën të për bukur, me do lullë, me do adin, jo. Ajo është një farë artë në vete. Ajo është artë në vete, edhe dënë ma shumë nerva, dënë ma shumë përkushtim. Dere sasë që më taku me shoqen tem, onë e ka mendu që onë jam baba. Adin, onë, tani vindë do kuzhinjera që të tjerë, tani, dikush tjetër, mas me e. Po aja dhe me thoma ka po bajat. Gjuska. Edhe kërë e thirej, thamë që rënët këtej buk tradicional. Ta shtrej bukën bësh me shije, po. Shia nuk më ngan, shia nuk më ngan, po edhe edu gatimin. Më pëqenë kështu, edhe nuk pritaj me gatu, edhe i di ko gja, po mënej tradicionale, pite, se ka me kishë, shumë që janë, se më bënd të e qëtë një pite si bolë, adin sa i bënd të e për të hula, nuk me mushtu, se është lapi onë, ka ja lapi, a kanë dorën trejtëm, që ja u kom su që ta. Amo, kështot, unë të nuk meti, du me thonë, edhe nuk tremna me gatu. Qaj është? Kështë dhe marë mësafer, du me thonë, në të quna gatu, se kam problem, du me thonë, i besoj vetës në shie, ju në paracitje, për paracitje jam... Zero. Bipi provimit me një. Cila është pjata e preferume e besit, ose gatimi i preferume i besit që te e bërë? Besit, dhe më thonë... Që të shtatë dhe e ka marë molli për atë gatim gjatë... Besit është po të brëmë, dhe më thonë, aje që ka me brëmë, aje është fans, tipër i madhi brëmët, pizza ti do në tipër shumë, dhe më thonë, ku të prejk brëmi, aje është gjithë për. Normalisht, krelanën e ka kogja favorite, e unë që ata nuk di me bu. Se krelanën përshamull është me zona ku e praktikujnë ma shumë lapi edhe drenica e kanë ma, ja kanë dorën, si me thonë ma shumë, e përshamull në pej nuk është që e kanë kështot në menu krelanën heqë. A i te për e dënë edhe jo mundu me shuqen tema, aja të mësu të në kohën që është botë një krelanë e mirë, po nuk ja kam dorën asaj, dhe më thonë sardu krelanë, dhe më hajde shuqen se po gatujnë disë shkatë mirë, ka për mërë gatujnë krelanë. Dhe më thonë krelanë e ka favorit, besi, kështu, desë për krelanë, e hupë vedien, nuk do në asmi fullë në qatë ushim, e sani që e urejnë mas shumë të jenë pastat. Pastat, po dhe pastat një farloj brumi? Po, kër është unë, a i thëtë nuk
edhe italiante përdorin si para pjot, nuk po, është pjot kryesore. Që ashtu të të bënë, kur jam kështu si jam shumund? Po. Ha, po, amo kështu brëm pitet si sa në dërma shumë. Po të presë dheri sa ti kry në autobus, se ko gjani varë? Edhe në qishë se nga më lushkë. Ta mërmenje i kom që ka është bust. Qo infrastrukturë jetë duke ly? Dhe me thonë, bus lyhe normal sa i ki, jo sa ki qef mi pasa, po. Mu nuk më anin, unë e kom da kuam për emision, ti që do nec. Unë e vazhdej. Unë këtu jam për asistencë, nëse ki nevoj diçka na ndihmë ose diçka, lirësht. Po të huazoj pak që të blushin, se ty po të rënë shumë mirë, pak po gjelozoj, të aplikaj edhe unë pak ma shumë. Po, alla, 8 vjetë bëjmë i libust. Se i kom shumë të hullë, ata në di, kur ja qëlloj, mërë ti për ku. Kështë që keni dorem, me presni. Na po të presim lirësht. Me rëndësi ti me undje dhe mu dok bukur. Ti për najtë, valla, nuk e di pëse një të thonë qëto vitle e më t'i dashuru. I që kom arru me marat gillin, se e kom probleme vitla se... Po të vinë, që to ka fundi, ko gja po të rekan të rajnë? Jo, në se këto i kom ba me një vena, po këpëtan, se kër i thu dikuna që i ki bo me pare, ju duket ma kështu adin ma mirë. Ma mirë. Ta 100 euro ka kushtu vish njona vetëhol, me ba që të modelin që të matrin që i këna ba, se egzista një farë është një sen, apo këtan që shme ta spiku që e, pa përden është një mjetë tipëri vugël, ashtu, që është me fini, sa do të mu punu, 800 euro ka kushtu njona, 800 tjetra, dhe kjo ka qenë me një qmim promocional, e theksaj, promocional, sepse për ndryshe kushtan 1600 euro vetëm për një vetëhol. Edhe kjo është biznesja... Ja, të shumë bukur, pra. Po, apo të pëlqen... 1600 euro tepër bukur. Tepër bukur, apo dhe nëse njerëzit ndoshta mundet me para gjyku, me thonë pse, what, adin... Who knows, a vetëm që avenojnë ata tjertë, po. Gjithës e investimi që ja ka vlet mas shumë të i ever, se ka njerë i bëjë edhe kështu drejta, adin qëtu fundin e vetullës e bëj me dredha. A di kështu ja qa një farë blenje. Një farë stili po shumë ma herët. Në fakt, nuk i pas ku me pas se kjo është për njështë të veçantë që shumë da spjegu që i kanë janë pak ma me ndje hapër, e shu njëtën pak ma ndryshe, edhe janë pak kompleksë, kësha me thanë. Pa ndo me konë qështë të shpisë të emë së më këshë ndëru. Qështë, ha, ha. E mishërën te për mirë që të rallë, do me thone, e kumë pa shpesh që e bënë dhe... Zakonisht e bëjë rrugëve që ta ka kërreci me shohë që lodhe ma ashtu bojnë a kilometra të ec, prezente në që të farë tripe, Eurotrip, tipë, nuk e di pësot të më pëllqy vetja, sinqeresh, për te shakos, grimin e ke fantazi, tash, a dëshiron mi mbajt këta qërpik në vetë ola jo? Ti mbajt, vetëm do të kujdesim që kur të hypin në vetur mës të hapi gjëmbin, se më plëtëruj, me zvish me një. Valira, falim derit për këtë trend, super trend, grimit, po besoj që vish kena me fillu me pa gjithka në për rjetët sociale, je shumë, sti, edhe kreative në profesionin tënë, edhe kreative në grim, unën... Falim derit. Po Nina pak e kompleksume se unë dorsh me mësu ty diqka, a e kunder ta. Ti po mësën mu. Shqy qa se trendin do t'me ndiqër dhe për ta ndjekur, se di bre për njëma, se di ka marrë shkejdi, sinqeresht, po është shumë originale, autoktone, edhe ju lutem kjo do të futët në të drejtat autoriale dhe nuk guzojnë ta kështë përdorni, apo ta përdorni pa miratimin tim, pa indiret. E ke qa. Po e diskutoj se kjo është artën veti vetullat, po një bazë dhe ke bërë shumë të mirë, po besoj edhe në kamerë. Qa shumë në kamerë? Dhe me thonë bazë, nëse ti i thuj që soj bazën ishte i thamë grimë profesionali përfunduar komplet. Soj i thujnë kur i ki vijat e mira edhe s'ki nevoj për shumë produkte. Ma ka ditë zotit derë që thujnë plakat.
Nuk jam falenderu shumë që ke ardhë sërish këtu me mua dhe me të vërtet ma ke knaqë. Është gjithmonë knaqësi me pas një kësilloj misafiri që na sill, na bën për me qesh, na sill një energji pozitive. Ti gjithkon kudo që shkon është e pamundur mos me sill këtë rrezatimin edhe energjin pozitive. Faleminderit. Që më vjen marrë, nuk dim që me reaguj se situata, se e marrë që të komenti ti për shpesh dhe më thonë edhe zakonisht mundohen me njerëz që i kam për rreth dhe me kalu mirë. Qatë ku që e kemi bashkë, se nuk është edhe po kemi shumë ku për më marrë me njën i tjetërin, po mundohen akështu maksimalisht që kuën me kalu sa ma mirë që është e mundur. Faleminderit edhe ty Erisa shumë. E sonë të të këqyrë ty, po më duket vetja që më zbukurua dhe unë. Dere sa të bëjnë një selfie, garant, nuk është të ma qelë face ID. Nuk po bajka, kështu që faleminderit shumë edhe ty. Tregova edhe kur kemi fol për me ardhë që mëftove për emision, që do më thonë natyra emisionit më pëlqej shumë, që është jashtë asajna të zakonshmës që ti i shpyti për gjigje, më pëlqej që kjo që me bu një grem, get ready with me, you lu, adin, është një shumë e mirë, se zdi që jam të folë të bëdalë që. A më pëlqej shumë edhe nuk mujta me të refuzu. Shumë faleminderit. E di që e ke kohën kogja të limitume dhe tash e përzjedh kogja parasitet e tua, ku shkon, kështu që është... Edhe di edhe një sanë që krejt ka me mu i dhnu, që dhe me këse e shkua atë, ju kërkojnë falit të gjithve, po dy herë në vitë nuk po më i përshkohë me një intervjis, kështu që shqimi ma mirë ka pak edhe qysh me thonë, rral e mira, qysh se jo shpeshe, nej, si qëta është të, nuk të është të. E kuptu mesajnë. E kuptu të mesajnë, ma mirë me shku me të mitë amel, se sa mu bo bajat. E gjitha amore, se mu dash me hinë personaj. Kojtja do fjallë të mira i ke lonë në qëtë rubrik. Një plak. Edhe njerë, falim dirit shumë Valira. Të doshë shikues, kjo ishte qa këshim përgaditur për këtë rubrik, një rubrik pak më ndryshe që shpresoj t'ju këtë cilur në këtë fundjove dhe shumë të qeshura në shtëpit tuaja. Vazhdoni me na për cil me programet e tjera që kemi përgaditur për juve. Të dashur shikues, është koha për një blok të shkurtë të marketingut. Ju ftoj të qëndroni prapë me televizionin Dukagjini. Me që të fundjavës, po vazhdojmë me bisedën në studio, të ndër flasim për një raport BABEBI mes mentor Zymberaj dhe Mrika Zymberaj dhe në përgjithësi për sukseset të tëre. Të shohim se kush ka e bën më shumë nervoz, kush ka e dëgjon më shumë, kush bën plane më shumë, kështu që për krejt të ndër flasim tani me ta, mirë se erdhët, është knajsi me ju pas në studio. Mirë që gjithën, falenderit të jesë. Falenderit. Mentor, zakonisht si me mësu me ju pa vetë në intervjis, po faleminderit që na keni zbukuru së studion bashkë me Mrikën. Faleminderit shumë edhe juve në ftesën. Ju na keni nderu edhe gjithmonë me ftesat e kalume, edhe për neve është nderë gjithmonë, pasi që pak a shumë edhe raporti BABEBI të na është i shejtë, po nënën tjetër edhe bashkëpunimin që kemi edhe fillimi edhe ngritja e Mrikës në profesionin e vetë, veç po ka suksese, kështu që është ndjerë i veçantë edhe për neve sot. Si prindë si do mos, po përse që është një ndjenjë shumë e veçantë. Po fillimisht kur jemi tek fundjavat, si kaloni zakonisht, kush i bën planet, vendos Mrika, vendos dikush tjetër në familje, si mire një vesh për fundjava? Mrikë. Po, dëtë. Edhe planifikoj maherët, mire me vesh maherët, edhe zakonisht në fundjavë mundohem e me shku sa ma shumë edhe në vend lindja, në pejë. Së babi është prej pjes, na jemi prej pjes, edhe mundohemi me shku sa ma shumë e kalu kuatja për shkakte dhe natyres, ojret dhe shumë sene tjera. Pëlqen për jam përgjësi, si qëtë? Po, si qëtë është i vogël i mirë edhe njerëzit jënë shumë të mirë, kështë që shumë mirë kalojmë. E kemi bu edhe një studion, e me Mrikën zbashkë edhe poshtë edhe me Mirakun edhe Miranin, në kanë dimu pandemija, ne kemi shtëpin e vjetër të prinderve të cilën i mundu të rruj dhe të konzervoj dhe në atë gjendje dhe më thonë, mirë po në atë podrumin ku jem rritone të shtëpis, kemi bo një studia artistike, dizajnin ne kemi bo zbashku, kuptuat, po vlerën kryesore ka dhonë edhe Mrika,
Dhe ka dal një mini teatr shumë i vogël, si mini studio shumë i vogël që është edhe për musafirë tonë, spari edhe për neve, po edhe për musafirë tonë, kështu që ka një pamje të veçantë, kështu që ne me zgjispresim që kohën kur e kemi të tjerë, sidomos edhe vikendeve, të jemi në pej, mirë po mos të jemi vetëm thjesht në shtëpi apo në studio, po ta vizitojmë pak a shumë edhe ato bukurinë që vërtet i ka peja me rrafshin e Dukagjinit. Pa dyshim, po në përgjithësi sa kohë kaloni bashkë, tash kohëve të fundit edhe puna ju ka lidhë më shumë, në përgjithësi sa... Unë mundohem shumë pasi që fëmijët janë të rritën, të moshës rritën tani, dhe pëthuisit e tretë janë gati në këtë profesion, në Mirako është në regji të filmit, të cilin ka përfëndu dhe masterin, Mrika është para përfëndimit në design mode, dhe ndërsa dhe Mirani është në turizm. Kështu që po luftojmë zbashku edhe me Flanzën, luftojmë që atë kohë sa do të lirë, që do mos unë kam shumë mëllëtime, që ta shfizujem se bashku. Faktikisht, kjo mosh ishte shumë e bukur, po marri këthen atë jetën time, kur kam qenë edhe në raport në prind e mi, sepse është raporti jo vetëm prind dhe fmi, po raporti shumë shoqënor. E kjo ana profesionale, pos që na lidhë dhe ma shumë, nga njëheri kemi edhe ato ide të ndryshme, jo një ide të gjeneratave, ide të stileve, ide të zhandreve, kështu që aty ka herë pos aty në gjanave të bukra dhe ideve të mira që zhvillohen, bashkaresht, nga njëherë kemi edhe ide të ndryshme. Nuk mundi me rave një pikë të ashtë, a? Ka e ndronë. Se aty në të pikë, Amrika? Varet, babe është shumë detajes, shumë perfekcionist dhe gjithmonë ashtu i lypë, dësanet që ndërshtame në ndryshë, kështë që vjen që atë një farë konflikti vogël, po kalot. Po në fjalla e kujta atë kalon? Po e gjejmë një mas. E gjejmë një mas. E gjejmë një mas. E gjejmë një mas, po e Mrikës, a? E Mrika është, se për këtë anës kreative të saj, ka një opus shumë, një opus është fëmijë, se unë jem në atë punën time si pedagog, si profesor, du të me qenë korekt me se cilin. Pa mërë prasë që është fëmi i jytja, po fëmi i dikuj tjetër. Ashtë kjo është punë e shenjtë, ona pedagogjike. Kështu që në këtë aspekt, kjo ka jetu zbashku me këtë punë të artistiket mija. Dhe shumë herët ka fillu, sepse ka qenë qysh në moshën shumë dëvogel, ka qenë është marrë dhe me piktura, edhe është marrë, është dalu qysh në atë moshë, më thonë, pas të është marrë me balet, pos tjera është marrë, ka lujtë edhe në shumë filma, kur ka qenë shumë edhe dëvogel, dhe një nga rolet e ka pas shumë më rëndësi në filmin në Agnus Dei, pas të ka lujtë edhe në shfaqet e atërore, kemi qenë në shumë festivale bashkë, e pas ta i tërni si kostumografe, si dizajn i kostumeve, faktikisht e ka një shije të veçan dhe e ka një vlerë të vetën kreative, të cilën në bashkëpunin kërë kemi e lufton dhe rinë fund. Kështu që detajet e sajna dhe kërkesat e sajna në realizim, nga njëherë për rrisjen atë vlerën artistike të projektit, që si që patëm të ashti në shfaqin Arka, ku krejta dizajn, krejta të punë të kostumeve e ka realizu Mrika dhe vërtet ka dalë shumë kreative, sepse shfaqja të ashtu është shfaqja fundit, këto dy vjetet e fundit, monodrama ime e fundit dhe me njerë pat sukseset më dhënë ndërkomtare. Mrika mund fletë vetë për atë ark, sepse ajo faktikisht është dhe një ark, ku unë vetë si fmi kam qenë i lidhën me atë arken e nenës, nanës, dhe ajo që paljosje kostumeve të sajna vazhdimisht në kohë mas kohë më kanë dëllidhë me këtë ide, po që ka pas punë njaftë me kostume, sepse prej asë e arke, krej dalin kostumet e prenderve të familjes, prej gjyshit e deri të këfmit, sepse është një dramë shumë e ndjeshme familjare, ku vëllau i madhë lënë studimet për me gjetë punë në Evropë, për me shëru vëllau në vogli që di është prismunis shumë tranë. Mirë për nuk i arrinë qëllimit dhe aty kemi një shka përderdhjet ma adhët familjes. Këthimi ti në faktikisht e gjenë vetëm arkan. Dhe faktikisht e është shpallosi e historisë e familjes e tyre dhe është vërtet shumë e ndjeshme, si shpaqje, si porosi, si mesaj. Dhe po them bashkëpunimin kryesisht, unë e kom e bashkëpuntor, pasi sikur në monodramjem vetëm, këtu kom pas asistenta dhe edhe Mirakun, mirë po kem pas në organizim edhe Miranin,
e cili është pikrisht në menaxhim të kësaj pune, ndërsa me Mrikën kemi pas këtë vlerën kryesisht artistike të dizajnit dhe të pamjeve, do më thonë të shfaqjes. Mrika prej vogël në botën e artit. Po. Baleti, fillimisht, pastaj gjatë tërkohës edhe në udhime bashkë me babain. Tani po mirësh me design mode, je në studime? Po, tash jam në studime, në vitin e fundit, jam përfundem. Edhe të njëtën ku jam të merë edhe me kostumografi, për me shfaqet babit, filma e këto, jam të indimu. Edhe... Po të pëlqen? Po, po. Bashkëpunimi me babin, a është i lehtë? Shumë, edhe për ndina shumë krenore që jam të bashkëpunu me babin. Ako ma mirë se me bashkëpunu me një artist ka që të madhë, jo veç pëse o babi jam, po është. Ko me të qarosë ku dalim i tujde. Niko, apë, pa të shumë që është ashtu. E të ceki shumë mirë që është një monodram jafte ndjeshme, kështu që po besoj që je mundu edhe ti me botë pa mundrën, me edhon maksimumin për këtë shfaqje. Po, jo mundu shumë edhe onë, edhe me ndimin e babit, normal, se ka të rëgu që ka po lypë ma shumë prej që ka përdojnë ma shumë nëzirë për personajëv, edhe u dashtë mu përshtatë tane me kohën që u kohën, me personajët cilë t'jën kohën, edhe po ma mërmendja që ka dollë, diqka e mirë. Po, se tashtë jemi në pritje edhe të posë kësajna, se kjo shfa që vitin e kalium, ne kemi qenë edhe bashkë në manastirë, në Maqedoni, ishte në mesin e dy shfa që matë mirat festivalit, dhe më thonë për Grand Prix që nominu, kjo shfaqe dhe shfaqe nga Mongolia. Ndërsa tash, ka ke shumë e veçantë, kur kem në Sofje të Bulgarisë, se festivalje ka një fuqi dhe një koncept ndryshe prej shumë festivalve që kanë çmime. Këtu ka përzjedhje, ka vlerësime, dhe ka përcaktim, për shemë, shfaqet ma sukseshme të vitit ftohen. Në më thonë, faktikisht si cila shfaqe ka çmim dhe vetit, ose ka vlerësim dhe veçantë specifik dhe vetin, kështu që neve në nëndërune dhe bëm hapin e festivalit. Po, qëka ke ma e bukura këtë gjitha kësaj, pos aty në alamet artistave që ishin ndërkomtarë në Sofit të Bulgarisë, ishte se tekstin e pëlqyën shumë deshën, bon ofert që të përkthej tekstin dhe në gjuhën bulgare. Dhe pyetja ime ishte pse pikrisht, pasi që ka të bëj kryshisht me temen tonë, në trajtimin e një teme tonë, shoqërisë tonë, kulturës dhe historisë tonë në Kosovë dhe në barë shqiptare, kuptuat. Po, që tha jo, tha që kjo temë që keni realizuar, prej këta shumë tema tona. Sepse këtu është penges ka qenë ajo izolimi, që ishte vërtet i errët, ka zhvite për Kosovën, ka kriju shkëputje, veç tani e shohim, kur fillon, kur kemi fillu me dalë jashtë në këtë në Evropë, njerëzit kanë fillu me shiu paka shumë atë dalë, atë frymim, atë lehtësim, sepse për mu, personalisht, ka qenë një padrejtësi e madhe, dhe pikërisht ka qenë në këtu shtylla kryesore, pse kom dhesht me bartë mesazhin, që njerëzit kanë shku me punu, po jo, tani me u shëndru në diçka tjetër, po kanë dhesht me marë me punë të veta këtu në Kosovë. Kështu që tem, të cilën tem befasun me oferten e tyre, gjo që ishim shumë të naqën si ekip, sepse patëm aty edhe pjestarit të ambasadës tonë, edhe artistet të ndryshim nga Sofia dhe nga ndërkomtarë. Kështu që ke një prezentim jash zakonisht me vlerë, jash zakonisht i rëndësishëm për Kosovën, jash zakonisht shumë i rëndësishëm edhe për neve si kur artista, sepse duk është që është e vetëm vlerësimi i tyre në segmentin e aktrimit, ose të regjisë, ose si autor. Mirë po, shfaqen në tërsi qoftë në kostume, ku është e tiron mrika, qoftë në muzikë, në komponim original të muzikës, në skenografi, në dizajn skene, do më thonë, ishte shumë veçanë dhe vërtet undjem këtë fillim këti viti, undjem shumë krano. E keni fillu këtë vetë mbarë? Po, kemi fillu... Po, ka me pas dhe shumë angazhime, po pëse dhe shumë uthime gjatë këti viti për juve? Mrikës të ashtë jemri shko në Ukrajinë. Ne tani kemi kjo shfaqe shko në Ukrajinë, mirë po në momentet e fundit edhe pse ne jemi përzedhë shko kështë kjo vetë është tentu prej organizatorve, sepse kjo festival është nga festivalet më të njoftu në botë, sepse daton që 26 vite. Dhe unë këtu jam shpërblujë qmimet kryesore, kam fitu dhe tashtë jam antarë në deri.
i festivalit. Po, këta kanë insistu shfaqen e re arkën me dërguat, edhe unë kom pranu që të shkoj edhe në Ukrajinë. Edhe pse në përshemull në atë vend, Kleminici është tash për tash është gjendje shumë e rëndë, po thuj se luftë. Po, këta kanë insistu që ta mbahet festivalin në një qytet afër kufirit të Polonisë, që mos të ketë ndoshta. Mirë, po prapë se prapë kanë hasë rrezikun, të cilin mund të ndodhë, dhe kanë vutë ashtu në këtë edicion është online festivalin. Kështu që të shohim se çfarë vlerësimi do të jepet në Ukrainë shfaqjes, duke ditë që shfaqja më hershme ëndrat e Hamletit veç ka pasur sukses shumë të madh. Kështu që Arka në një farë forme jo pse du më shumë, së është teksti imi, po i trajton tema tona, trajton një temë që sëher të ashe e ndjen atë shfa që unë vetë si kur aktor ku luj është shumë e ronë shpirtresht, sepse është e lufta madhe jona, gjithë kohore, lufta për ta shpëtunin një tjetërin, për ta ndimunin një tjetërin, gjithë kohës kemi pas këso probleme, sakrifica për një tjetërin, kështu që është temë tipike jona e familjeve tona, do më thonë që trajtojte, pse këto vlera mos të konsumohen jashtë. Kështu që mu këtu është pikrish suksesi i shfaqjes me gjitha këto komponente tjera që tema tona jonë të uplasu dhe popranon njërë zakoni shumë mirë. Gjo që kjo është arti jonë, kjo është ajo që ka na i takojmë këti populli dhe na duhet me zhvillu. E përmendet që është një temë mjaftë e dhemshme që trajtohet në këtë shfaqje. Ta që shumë vite, kuptohet shumë vite karierë, shumë qmime, po sa është vështirë me përjetu dhe me dojtë pasaj prej ati roli, kur ka kësi roli më të vështira, më të ndjeshme, si përjetoni zakonisht? Nga këto 4 monodramat, të cilat jemë dhe autori teksteve, këto edhe jenë botu vitin e kalumë. Shumë e rëndë ka qenë një nga monodramat që ka qenë dita fundit e një Dzhdukuri ëndra fundit. Më thonë, unë e komponu shumë vite në temën e Dzhdukurve, prej pas luftes, nuk e më nalë ishë në këtë temë, punoj edhe sëtë, tash jemë edhe në realizim në për, më thonë, të një skenari të mrekullueshëm që prej monodramës e kom realizu në skenari filmi, që trajtojnë pikrish temën e Dzhdukurve. Por është temë për aktorin shumë e rëndë, përshka kësë si do mos kur i edhe autor. Unë ka ndodhë në atë kohë kur këmë punu, Amerika ka qene vogël dhe faktikisht, unë këmë shkru gjatë gjithë natës e kam ashtu mënyrën e punës kur shkruj dhe nuk shkruj në kompjuter, shkruj në letër, tek ma vonë e barti. Dhe fëmijët në rritë me këtë punën të eme kështu. Në moment i fundit, ma i fështirë që ka qenë kur këmë shkru këtë tekst monodramës ka qenë, teksti mos në haroni se nëzë dhëtë ju harojmë kurë. Ndonë ka qenë një mesaj shumë i ranë i Dzhdukurve që jenë në skenë dhe ja thoi njerëzve të gjallë dhe ndahat me perde. Kështu ka qenë, ka qenë shumë i ranë si kur realizim, dhe më thonë për aktorin është jashtëzakonisht është shumë i ranë shpirtresht. Pastaj ka qenë teksti tjetër, aktorin ku ti, ku personifikim është aktori. Ajo rrugë ati aktori që e lypë civilizimin e vjetër që i takon ati civilizimin, që është e vërtet që i takojmë. I takojmë civilizimit lashtë, antik. Se sa kemi më rrita verifikojmë, është punë, ose mos punë e jona. A qka është e vërtet, është e vërtet. Kështu që kjo e kërkonat civilizime, kërkonat historitë vetën, dhe dëshërën të lujnë e pra amfiteatrët antike. Po që nuk më rrinë se më rrinë e një zonë të minume dhe s'ka këthim prapa. Këtë teme e trajtonë aktorin ku ti, ndërsa monodrama të retë, cila pashtu ka pasu kështes në tërkomtaresh si tekst, ka qenë oficiri imi vogël, ku trajtonë një generali cili nuk pësën gjatë luftës, po pësën në një tërmet dhe mbetët i palevishëm, ndërsa fëmija i vogël i vdes, dhe më thonë duke mënu të ambroj, dhe më thonë nga tërmeti. Dhe pytja tina është, ku kam bo gabim gjatë jetës time? Dhe më thonë, ku është gabimit? Më thonë, i takon, më thonë, është personaj i viteve shumë të mahershme. Një personaj i cili është tashtin në pension, mirë, po mënyra lojës është shumë e ranë, sepse është në një karik levizëse. Dhe Arka tashtin e trajtonë si monodrome 4, të këti botimi që ka qenë, është e trajtonë këtë temë shumë të rëndësishme dhe shumë të rëndë familjare. Dhe pëtëm të drejtë nësa është i rëndësishëm koncepti regjisorial, loja aktorit është shumë e rëndë. Qëtë do mos ku lunë vetëm skenë,
është sidomos kur ke të bëjsh me motive shpirtërore, sepse është punë emocionale, është punë ndjenjave, është punë mandej edhe njeriu duhet të distancohet prej personazheve që i kanë ndërtuar, sepse ato jesin lojnë nga një plagë dikon, lojnë nga një ndjesi dikon, ta lojnë, domethënë ngarkojnë. Ajo është e mirë se plotësohesh si emocion, plotësohesh si ndjesi, po nënën tjetër është edhe rond shpirtërisht. Mrika, si përjeton ti këto shfaqjet, filmat e babait? Tregoj që zakonisht preferon edhe me punu gjatë natës, ndodhe njëjtë edhe tek ti, motivohesh më shumë gjatë natës për kostume? Po. Zakonisht gjatë natës dhe me babin folim për kostume, për gjithçka. Njëjtë në kohë që shkruan babi edhe unë më jap, njëjtë në kohë ai mendim që shumë ndajon ose çka do qoftë. Për ndryshe, sahar jam në teatr, në shfaqet babet, gjithmonë kam e përjetu të njëjtin emocion, edhe nëse shoma zdi sa here, 3-4 here, prap kam e përjetu shumë rënë, se emocioni është qa që madhe, dhe babi e lunë gjithmonë me emocion, sa që është problemës me interpretu që atë emocion të publiko, kështu që jo veç të omë, po të krejt sahar isha ftyrat e njerëzit publikot atë, i shoqë që në të e përjetu me një emocion shumë të madhë. Kështu që është problem babi mësë me lujtë edhe mësë me përjetu emocion a jarë. Si familje janë audiencë besnike, kështu s'ka lidhë sa herë shfaqet, janë gjithmonë atë. Janë angazhu krejt, posa onës artistike kanë qenë edhe onës, sepse faktikisht bisedat, gjdo gjo që e kemi pas, që e kemi në familje, lidhet rreth kësaj. Bosht kryesore kemi pashtu Flonzën, e cila është edukatore, po nënën tjetër ajo merret me gjitha problemet tona. Faktikisht është asistente në gjitha këto segmentet tona artistike. Po ne po them që është knaci kur kesh fëmijë të cilët pak a shumë i parafrohen dhe dojnë profesionin, dhe pse Amerika e din, nuk insistoj në zgjedhjet profesionit. Dhe më thonë, nuk kam... Ajo është dëshirë e tyne, sepse kam më marrë gjithë jetën me ta. Bashkë për kundra zi, leti shojnë edhe ato peripetit, se nuk është letë të kryosh si artist në shoqërinë tonë. Shumë letë, ne kemi shumë artist edhe artiste, qoftë në teatr, qoftë në filme, mos flasim për në muzikë, se kur kryon kushtet dhe standartet, kur e mbrin nivelin se sa mirë është dhe sa letë është pas taj të sfidosh në përbot. Është shumë letë kur më rritë e mbrin. Këtu është shumë problem të sfidosh, të arrish në anën tjetër, po dhe shumë problem ka qenë, që pri këtuj të plasohësh në bot. Sepse me gjysmën e shteteve nuk kemi të pranum, ende kemi shumë probleme, ende kemi shumë konflikte, diku i pengon gjuha, diku i pengon kjo, diku i pengon historia, diku i kështu që është ballafa që kogja e madhe dhe të realizosh diçka të vlerave të vërtet që i takojnë popullit tonë. Dhe ato të plasohen jashtë është sfidë në vete, dhe më donë është duhet me qenë një trajtim shumë i veçantë, i ekspertve që ishtë dasht më marrë, më këtun që fatkesisht gati si s'kemi heq në këtë aspekt, që meren me vlerësime, me analizat e tila, të zhvillimive të artistëve dhe të artit në shoqërinë tonë, kemi shumë pak, dhe të shihet vërtet ai mundi madhi artistit se çfarë bën dhe për më ardhmë deri te një sukses. Se nuk është artisti thjesht shikues të përjetojnë ato që ka shohin premier nga një, qoftë premier të teatrit, qoftë premier të filmit. Për shembull, ne në Sofrën e Varrit, 4 prej antarve të ekipit në mesin e ty në dhe unë, ne kemi lujt në rrugovë, në bjesh këtë rrugovës, kemi gjiru me Covid, më thonë kam qenë, që kur kom marrë ditën e 5 të gjirimit, kur e kom përfundu unë, 2 ditë s'kom ujtë marrë, s'kom ujtë me ungritë. Në atë gjendje kemi qenë, pra nuk e kemi nalë gjirimin, ndërsa që ka trajtu ta mon teme në luftës, ose paramilitarë që shkëpar kanë borë në gjatë kohës e luftës, mirë po që ajo punë e artistit është pagu në një farforme, sepse filmi Sofra e Varrit, në cilin ka qenë edhe Mrika angazhume pashtu në kostume, dhe Miraku si regjisore, unë si autor dhe aktor, faktikisht kam rrinë në 42-3 festivale mbrana vitit, dhe është përkthy në 7 gjuhë botnore. Tani shfaqet edhe në Japoni, për 5 vite, shfaqet në për qoftë nga institucionet shkollore, deri të mediumet televizive, dhe nuk ka qenë letë për më arë në kohën në Covidit dhe në kohën ku halo i konë i izolum në një farforme. Po,
ndoshta ai mundim i madh i artistit nga njëherë, kur i ka lënë gjitha sfidat, do të thonë ballafaqohet me çdo gjë, ndoshta pikrisht është aty, unë besoj shumë, aty është edhe suksesi, sepse aty është ajo pastërtia shpirtërore, është fuqia shpirtërore, është gjithçka që nuk mundet me të nalë, e kini motiv shtesë, kini motiv edhe më shumë. Përveç Ukrainës, si shtetë që e përmendët që keni pas ftesë, po besoj që keni edhe nga shtetet tjera për këtë vetë ftesa. Po, për në Ukrainë kemi ftesën, edhe kemi pranu pjesëmarrjen faktikisht me shfaqjen, e kemi dërguar shfaqjen atje tani, sepse do të jetë online, shfaqja Arka. Ndërsa ende kemi në repertuar me suksese, kemi shfaqjen ëndrrat e Hamletit, ku është këtu të jemi në Spanjë, në prill, ne jemi mandje në Tunizi dhe në Gjeorgji. Faktikisht kemi ëndrrat të Hamletit shkon në tri shtete që nuk na kanë njoft ende, fatlumnisht, fatkeqësisht, po që në formën artistike veç kemi mri të dhe kemi pranuar që të jemi pjesëmarrës edhe në këto festivale, gjë që ëndra Hamletit dish po kurorzohet këtu në mbrëmje këtu në 50 viteve si nga shfaqjet më të suksesshme në këtë dekadën e fundit të Kosovës. Mrika, deri tash kostumi më i vështirë që ka qenë për ty? Mundesh me cilësu ndonjë ose kostumi i parë që të kujtohet që e ke punu? Ka qenë për ndonjë shfaqje apo film të Babit? Apo ka qenë diçka kështu personale? Më të vështirë, se cili ma mërmanë ja u kohën i vështirë në njërën e vatë, sa u doshtë. Ja e pa të shpirtin kompletë. Po, se cili përdu është zhandër në veti. Të sofra varjet kemi pas shumë bëmëdhe ma probleme, sepse mirë po sidomos të filmi i fundit që është realizu të filmi 3, qëli ende nuk është dhënë premierë, sepse po presim që konfirmohet njën nga festivalet ku do të jënë të nominum për Oscar. Do më thonë, kemi tani selektimin e tyre, kemi hynë e finalin e selektimit, dhe presim që premierën e filmit të bojmë në festival. Kështu që aty besoj kemi pas sfidë të realizimit, sepse kemi pas personaje më shumë. Në monodram, është pak ma letë mirë, po është ma i thellë se kërkesat nga njerë i kam shumë matë matë mëdhaja, faktikisht. Dhe forma e punës për shembull me Mriken është në fillim. Nuk është për shembull sikur shfaqje të ndryshme javën e fundit po punojmë kostume. Jo, do më thonë, fillojmë shumë herët, gjatë kohës kur shkruajmë, do më thonë, që ka mendon që kjo ku është, që ka e shkon kjo, se pse kjo. Këtu që unë i kom faktikisht, i kom nëzit, s'kom desht me ndërhy, ma te për kur gjo, është që është jetyne, po mirë, po që shemë të e pa, Mrika është në rrugë të mirë, sepse dhe po e donë shumë, po dhe ka një karakter që lufton për idejën e vetë. Më thonë, shpesh kemi hasë në kundështim, unë me ndekë shtujkë, më thonë, po unë një motor e mërë, po unë një kom shkru. Unë jëmë të... Po, po, mirë, ama ki jepë mua autorsine e kostumit. Atër, unë po me ndekë si qështu është ma mirë, kështu që kemi pas balafacime, kështu që u dash njoni tjetit mi qitë qaj dikur. Dikur, a? Po Mrika po besoj që e ka pot vetën, pasi që ja ke besuat pun, kështu që ka shku dhe rinë fund pas taj me idejnë e vetë. Mrika është shumë e sukseshme, sepse është në karakterin e saj, është fajterë, është shumë luftarë e madhe, dhe më tonë dhe luftonë me detaj, me se cilin detaj të arsytonë. Nga njëherë, kur, si dhe mos kostumet e fundit, këto që kemi pasë, kur mi folke për këtë kostum, pëse me ndonë të gjyshit me qenë kështu, apo pëse të fmive, ose pëse këtë detaj, për shamo, kemi punuat kësul kuqin, bile emnin e vajzë, ja kom gjithi, jo Mrika, apo Mira, dhe realizimin që ka bo dhe vetë mande, me dorë, të kapeles që kom qytë si kësul kuqe, apo kësul zez, ka qenë një prej punve matë veçanta, cilën kështë apas që Mrika që meruit gjithmonë, sepse ka qenë pun edhe jo vetëm ideore, po realizuse, se një detaj nga njëherë e thotë shumë në shfaqe, nuk është tjeshtë vështë një kostom, ka rekvizita, ka pjesë tjera për rrëth, të zlatë e plecojnë ato në vizuelit të shfaqes, kështu që në këtë aspekt më ka ndimu shumë, sepse ka qenë shumë detajiste. Unë e kom kërku diqka dhe në anën tjetër e kom pa që pëm vjen me ide e shtes ose edhe me solucion e tjera. E kjo për shamblë për regjisorin është shumë e mirë, sepse regjisorit e zhenon edhe një jep edhe një dilem, jep edhe një mundësit që me mendu edhe pak më ndryshe. Kështu që në këto pun me këta bashkëpuntorë si të mos të artit vizuel, të pëtën që është kostumi, skenografia, rekvizita, është në rëndësi shumë bashkëpuntori.
Kështu që Marika është një rrugë shumë të mirë, nuk është nuk ka dasht është për herë të parë në media, nuk ka dasht as të prononcohet media deri tani. Tash po them ne. Është kënaqësi për neve me të pas për herë të parë Marika. Sepse të ke ka ku edhe pse ka mjaft projekte të lezume në film edhe në teatr, po që kësaj radhe mas këtij suksesi të Arkës un besoj që është dasht pa tjetër që me arë që më pa punë asaj, sepse krejt ato, ajo ona vizueli asajna, është punë e vësaj. Pa dyshe, Mrika po planet për të ardhmen, do vazhdosh me umarë me kostumografi në shfaqe filma dhe të njëtën kohë me bodhe? Po, me ndoj gjithmonë për këra babet, si babin që kom pas këra djallë gjithmonë edhe unë kam u konë këra i babit gjithmonë. Për ndryshe për pas kostumografis, ka me pas edhe plane tjera në fushën e fashion designet. Qëka të përshem e dizajnu më shumë? Kë e gjenë vetën më shumë? Kë e ndo një... Vetën e gjenë më varet, në zëtë qka. Zëtë qka që ka lidhja me fashion design e gjenë vetën. Si që të regoj dhe babi, prej e reja, ashtu kom fillu më merë me artë, në kurse jem konë. Edhe familia nuk më kalon ona shkor ashtu kër e ka po talentin të onë gjithmonë më kanë shty ashtu për me vazhdu. Edhe jënë meritat e tyne që së më kalon asë njerë mu dërzu. Për ndryshë tash po pras me përfundu fakultetin të njëtë në kojëm kone edhe në shkop të e përfundu, të i zetë cure. Po pras me përfundu të njëtë në kojëm u mirë me kostumografi, me fashion design edhe po pritë tash me në të ardhëmën me bodi qka, me hopë. Marika, do në me lo një emblem, është të pregadit me dalë diçka dhe veçanë të sajën, kështu që do të këtë përkrajën tonë gjithësësi. Kjo ana me kostume në teatrë në film është punë që të ujnë ekstra shtesë, mirë po kjo ka të drejtën e vetë që të merët faktikisht, sepse qka mundet dhe pa sukses është ide të sajën atë të cilat i ka, për shemol veç ide në fundit që është duke realizu nga fluturat dhe lullet dhe në realizim të saj, është tem të cilën e ka përshkru. Si tem, unë kom hasë në prezentimin e saj, kështu që po ashtu edhe në Akademin e Izetësurit që ka qenë një vjetë, ka pas sukses me njëherë, është në shqipalos ide të sajnë, sepse këtu në këto artet, sidomos të kostumeve, po të dizajneve të ndryshme, është ideja. Dëmëtën është luft e ideve, dëmëtën është sa konsumon dhe sa prite e dalin idejet. Kështu që këtë aspekt, unë i besoj shumë dhe i uroj që këto ide t'i zhvillohen, ashtu që jemi është bëlla faqu dhe rritash, por besoj që do të ketë sukses përshka këse ides i shkon dhe dhe dherin fund. Kjo është e mira kër e merë dhe tyren dhe më thonë i shkon dherin fund. Dhe kjo për mu ka qenë kënaci përshka këse raporti babe dhe bi të këne dhe të këne si popull është shumë në majndë është a maj i theksumë. Dersa djemë të në të lidhën ma tepër me nohnat, vajzat të në të lidhën me babalarët, dhe ne kemi një raport shumë tafërt me Mriken, më thonë, sa në zgjatë, kur i dhënohëm, një ditë ma tepër, s'ka shansë më në zgjatë. Nuk mundë e një njëri tjetër, jo. Kështë që, ose, ja, gjithë mundë, edhe kur unë një mgabim, mërë me të mirë, më thonë, e ka të sinë e prindit, kështë që, për neve ka qenë prinderve, ka qenë një mrekulli, një afërsi dhe një qasje t'ilë për artin, se unë i frigona, unë vetë studentve, ja unë imponoj që të meren me tema tona, nga njerë na ikun gjana të omor me gjana tjera, i thomë këtheunin vetë vetën, këtheunin atë anën originalit juven, sepse ajo është e jona, ajo është aty gjemë artin tonë. Këtu që unë pesho këtë zhvillim të artit edhe të Mrika shumë. Mentor Mrika, po ju falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit Fundjavë, ishte kënaqësi me ju pas në studio, po besoj që do t'ju shohim edhe në shumë bashkëpunime të radhës dhe do flasim prapë për sukseset e të ardhmes, apo jo? Faleminderit shumë. Shumë faleminderit për juve, faleminderit që gjithmonë gjeni kohë t'jeni bashkëpunime.
Faleminderit edhe një herë. Të dashur shikues, tani është koha për kronikën Si jetuam që çdo herë na sjell kolega jon Tina Zogaj. Nimon Muçaj është një aktor i njohur në skenën teatrale, ashtu edhe atë filmike në Kosovë. Ai pothuajse një jetë të tërë i ka kushtuar botës së artit, edhe sot si 71 vjeçar e praktikon këtë profesion. Pak njerëz e dinë që ai vjen nga fshati Luk i Deçanit, një vend ku fillimet e tij si aktor ishin të padëgjuara. Ndjekim bashkë. Rusti Muka, e gjem Sadria. Dy trugova s'gjem tri, fort ungutshin ata pushk me shti, një ato qetat malit zi. Me thonë drejten, kur i thash babës se do të bëhem artist, nuk e priti mirë. Të ne kemi qenë gjatë viteve 80, viteve 90, kemi qenë njerës ma të vlerësuar nga publiku. Rrugëtimin në botën e aktrimit e nisi në gjimnazin Vëllëzrit Frashëri në Deçan në vitin 1971. Nga atyje deri më sot me 71 vite mbi supe jeta Nimon Muçaj u bën një që i takoj vetëm artit. Por fillimet ishin nga më të vështira sepse ëndrat e djalit nga fshati Luk i Deçanit ishin jashtë dimensioneve për vendin ku lindi dhe u rrit. Si fëmijë, njeriu ndoshta nuk e zgjedh profesionin e vetë si fmi, ne atërë nuk kemi pas lojna, dhe më thonë, ne atërë kemi lujt me shtaga ose gullat, lojnat e femiris. Një top kure kemi maru prej letra dhe ma top, dhe më thonë, 7-8-3 ose fmi, edhe 20 fmi në një livad, kemi lujt me atë top të letrës dheri e është shqy. Si në zanës, dhe më thonë, i vitit po flasë për klasën e parë dhe i pesën, nështë njëri ju nuk dina që dhe nuk i kujtuot asë. Talenti për aktrim e vrejti qysh në shkollën fillore dhe aty nisi dëshira që dhe sot dimbetet peng në jetë. Diçka që mu më ka met peng, si fmi në diku në vitin e pes të shkollimit, një mësuse në gjysmëtorin e dytë, gjatë verës në dha një tekst për fëmi. Edhe jam mundu që edhe gjatë ty në viteve me dit, a thu cili ka qenë ai tekst, a ka qenë i Tahera Tipit, a ka qenë i Qamil Buxhelit, a cilit dramaturg, ta ty në viteve, po aty mësut jam dha me e përgadit rolin e një gjatëtari. Edhe unë arrita gjatë verës, kisha dëshirë dhe mësova gjatëtarin. Mirë po kur hymë klasën e gjasht, mësusja nuk ishte ajo arsimtare, kishë nëru shkollën edhe nuk ishte, edhe kështu që nuk vazhdum. Nuk vazhdum me përgadit shfaqe, as vitin e gjasht, as vitin e shtatë. Me thonë drejten pak e kisha peng që ta luaja këtë gjatarë, ta interpretoja. Mirë po vitet vërtet ecen. Ishte baba i Nimonit që nuk shente në asë një mënyrë aktrime në të ardhme në djalit të ti. Me thonë drejten, kur i thash babës se do të bëhem artist, nuk e priti mirë. Unë e kisha regjistru edhe anglishten, i thash do të studioj anglisht. Tha po ti do studiojsh, po qëllimin e ke të bësh aktor. Edhe do të thot, ishte atëherë, nuk ishte profesion që e dojshin në katon. Dhe më onë, ishte një njëri që mund të bëj humorë, do të thot. Sa do që humorë edhe në këto vite, është një prej gjinive matë fështira, ndoshta dhe se drama dhe tragedia. Po, do të thot, me kalimin e viteve, me aj u pajtu, që unë e vërtet isha e u bëra aktor. Atëherë më pyet ke çka po thot Ibrahim Rugova, çka po thot Recep Çosja, sa do ku do, që e di ke që unë isha në kontakt edhe me politikën. Sa do që në fillim nuk ka qenë fare i pajtum. Por në atë kohë që fjala art as nuk dëgjoj në fshatin e ti, gjeti për kraje të këbashmoshatarët dhe atë përgjat gjithë karjeres. Rethi do të thotë të shiqojnë me dashamirësi, rethi me gjatë të qmonë që kem rritë
kem rrit. Qatë të në viteve, po flas për këto 20-25 vite, 30 vite, njerëzit kanë pas dëshirë me dalë fotografie, puna filmeve, puna, ma shumë puna filmeve, se shfaqen natyrisht, i kanë pa dhe shfaqen, po, filmat, televizionin edhe filmin e shojnë publiku jynë pak ma shumë edhe e qmojnë pak ma shumë. Sa dhe qonën ndo njëherë, edhe që jam fotografu, jam dalë me njerëz, unë me gjithate, dëshirën e madhe, jo pse aktorët e mëdhaj, thojnë se dashunia e parë, dashunia për teatrin është shumë e madhe, po teatri pak është ma i veçantë, sepse njeriu për shumë kohë aty lexon, mëson, edhe mëson për me vrej. Me mbështetjen e familjes vazhdoi studimet në Prishtinë ku kujton me dashuri përvojat e tij formuese. Pas shkollimit të fillor dhe të mesëm, kam vazhduar studimet për aktor në shkollën e lartë pedagogjike në Prishtinë. Fillimin e karrierës e kam nisë si gjimnazist, e them si aktor, regjisor, dramaturg, kur e pata nisë shfaqin e parë me profesorët Baram Jonuzi dhe piktorin tash e Nimon Lokaj, Noren e Andreas Kanjetit. Aty do të thotë kanë lujt një gjenerat e nëzënzve mi, por unë arrita që të regjistrohëm në shkollën e lartë dhe kam pas fatë që në provim me qenë i madhi profesor Bekim Fehmiu. Nimon Musha, një nëzënës i artistit Bekim Fehmiut, edhe sot me nostalgji kujton shfaqjet e para që i realizonte me ta. Me thonë të drejtën, ne si gjimnazista atër muzikë nuk kemi ditë, se nuk kemi mësu edhe qasë si gjimnazista, edhe ajë kur më ftojnë në skenë, ishte një pjesë mbulume me një cohë të zezë, dhe ajo ullë, unë me ndoha se kisha parë në Odiseun dhe me ndoha se po nëzirë në një shpatë, aty edhe e pak sa u frigova, ta i afrova, afrova, edhe aj po i mshon të instrumentit, po unë nuk e dija se qishtë ajo, dhe pak isha i shqetsuar, ta ke qenë të mje kundër, i thash po, po do, re, mi, fa, unë përsëri rrulla kratë. Edhe do të thotë aty për herën e parë pa shpianën, edhe aje pa u se jonë shumë i votuar, po me gjithate nga poezit, nga monologu vendosi që unë të pranohëm si student në atë kohë dhe pa të rast edhe një a du tri herë me pa në skenë në shkollës e lartë, sepse aj pasaj e la Kosova filmin, e la teatrin popullor të atërshëm, edhe ne ngelim në dorë të Faruk Begollit, dhe shumë profesorëve të tjerë. Arritjet në talent që posedonte i hapen rrugë të më tha duke u bërë pjesë e teatrit popullor të Gjakovës. Kam kry me sukses në klasën e Faruk Begollit, pastaj 2-3 vjetë kam punu si arsimtar i anglishtes, dhe me qeljen e teatrit popullor në Gjakovë, pas një konkurencë vërtet madhe, pa ta fat të pranohëm atje dhe prej vitit 1977 deri në 2007 kam punu në teatrin e popullor, atër quaj teatr popullor i Gjakovës, pastaj atë quaj disa herë teatr kombëtar dhe kështu që pas 30 vjetë disa nga aktorët nuk në dhanë paga dhe mbeta pa punë. Ndonë se mbeti pa punë pas 3 viteve u bë drejtori i teatrit i Strehë Begolli në Pejë. Për një 3-4 vjetë kam mbetë pa punë dhe pastaj pushteti, dhe më thonë, në Pej, në krye me Ali Berishën, me morën si drejtor teatrit i Strehë Begolli, ku dhe aty kam punu 5-6 vite, po kam punu edhe në kohën kur ishte kryetar komune Gazmend Muazhiri. Televizioni i Dugazinit e ka përcjell punën e teatrit në Pej, qfaqet që kemi ba dhe vërtet dhe të thotë ka qenë për mu një përvoj tjetër, se kom punu aty shumicën e kohës edhe si aktor,
po edhe si drejtor. Karriera ime në teatrin popullor të Gjakovës daton me regjisorin Muharrem Qena. Një prej regjisorëve do thotë më të njohur i cili kishte bërë dikur teatrin e popullor të Prishtinës erdhe herë dhe ne pat të punojmë me te. Angazhimet e tij nuk ishin vetëm si drejtor, por punoi pa ndalur në shfaqje të shumta teatrale. Aty kuftohej dhe kishte mundësi të krijonte diçka të bukur. Deri tani ka interpretuar mbi 120 role në teatr, në TV drama, film artistik dhe videoprojekte të ndryshme artistike. Në ndërkohë gjatë këtyre viteve, unë kam bërë shfaqje vazhdimisht. Edhe jashtë teatrit Gjakovës kam bërë shfaqje me amatorët e Gjakovës. Kam bërë shfaqje me amatorët e Deçanit, po kam punuar edhe me teatrin e qytetit të Prizrenit, ku kam bërë disa shfaqje vërtet që për kohën e kanë pas një guxim, kanë pas një aktrim, po edhe një regji e cila është lavduar prej kritikëve të njohur të asaj kohë, qofshin ata Musa Ramadani, Beqir Musliu, Haqif Mulliqi, po edhe shumë, e, mund të them se dikur për teatrin ka shkrua dhe Indjerive Apshita. Është një plejadë e madhe e kritikve që vërtet na kanë përcjell kudo që kemi shku, qofshin dhe ne vërtet kem pas fat se të gjitha qytetet e Kosovës, po edhe jashtë Kosovës, i kemi vizitu. Me shfaqje të rriturve, me shfaqje për fmi dhe kudo publikun në atë për ju në ka njohur. Falemderues është jashtëzakonisht për gjithë ata që gjithmonë kanë mirë pritur me paraqitjet e tyre, po një veçanë në mesin e gjithave, atë të lahutës së malësisë. E them se, mund të them se janë disa shfaqje të mijat personale, të cilat vërtet i ka shqu kritika, edhe ajo është lahuta malësisë, shfaqje e cila në vitin 91 kemi vizituar Gjermaninë, aty kemi pas rast takohemi edhe me shkrimtarin që e ka dasht, jashtëzakonisht shumë Gjergj Fishën, me shkrimtarin e madh Martin Camaj, i cili u fascinu nga trupa e atëhershme e teatrit alternativ Dugazini. Forma se si ishte përgatit. Pas disa muajve ne patëm rast të vizitojmë Tiranën dhe të agjerojmë për në televizionin shqiptar në vitin 1991. Duke qenë një aktor i viteve të 80 animon mushaj në dallim me vlerësimet që i është bërë dikur dhe sot, ai tekson të kaluarën, sepse bota e aktrimit ka ndryshuar me kalimin e kohës. Të veprimtaria ime, sa është se unë vetë kam punuar edhe me tjerët, me cilët vërtet e ndaj mendime shumë mira për ta, për punën që kanë bërë ata me ne dhe angazhimet e kolegëve për të realizu se teatri dhe filmi janë arte kolektive. Po qenë të gjithë aktorët në nivel, natyrisht se me gjithë të regjisorin nuk mund të arrije deri të shfaqjet e sukseshme, të filmat e sukseshme. Mund të them se jam aktor, dhe më thonë, i viteve 80, sepse kam filluar qysh herë, dhe më thonë, të luaj të Besim Saxheu, Hera dhe Lisi, pastaj njeri u prej dheut të Agim Sopin, me aktorin e ndjerë, aktorin e madhë, Abdurrahman Shala. Ne kemi qenë gjatë viteve 80, viteve 90, kemi qenë njerës ma të vlerësuar nga publiku, kemi qenë njerët e për cilun, sepse unë kur kom dalë, unë tash me gjatë e kom najtë bukur gjatë në Gjakovë. Nena kanë njoftë në shitore, në rrugë, ku do që kemi kalu, do thëtë kanë pas respekt të madhë për teatrin. Nuk them se në Pejo, se në Deçan, se në Prizren, po unë me thonë të drejten, jo pse kom rri këto vite, po për mu është njësoj
si Peja, si Deçani, si Prizreni, si Tirana, janë qytetet tona dhe natyrisht se kam një veten mirë kudo. Mirë po, dy qytete përveç Gjakovës që meritojnë për kulturën e tyne, për punën e tyne, janë Prizreni dhe Peja. Edhe pse në pension pasioni i tij për artin mbetet i pashuar, i nxitur nga mirënjohja për ata që e kanë mbështetur gjatë gjithë rrugës. Është koha të shkëputemi për disa çaste marketing, ne rikthehemi përsëri me emisionin fundjavë. Shikues të dashur, është koha për debatin social burrat apo gratë, ku çdo herë diskutojmë për profesione të ndryshme se kush është më i zoti në to. Sot është kënaqësi që t'i kam të ftuar klubin Alpin Prishtina, me të cilët do të diskutojmë shumë rreth ngjitjeve të tyre të ndryshme, se kur është themeluar si klub, sa ka interesim për ngjitje, sa po ecim ne në përgjithësi si shoqëri për të diskutuar për të gjitha këto. I kam të ftuar sot në studio Abide Ujkoani, mirë se erdhët. Mirë se ju gjeta. Lumnie Kadriu, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Kristian Gashe. Si dhe Nazmi Hasan Ramaj, mirë se erdhët. Mirë se ju gjeta. Zakonisht po besoj që fundjavat ndonjëherë i kaloni me ecje. Sot pak ja u kemi ndryshu. Po thuj se çdo javë kemi aktivitete, nuk është vetëm ecja, aktivitete po. Klubit. Klubi ka një mision, e ka programin vjetor, edhe ka jashtëzakonisht shumë aktivitete. Do të johet në vikendev, ka dhe në mesjavë, në projekte të ndryshme. Stafi klubit është involvuar në disa projekte. Mi po, si që të fillim debati femrat apo meshkujt nuk ekziston në klub, në klubin ton. Gjithçka është e hapur, e barabart, absolutisht e barabart. Madje nuk e kemi këtë koncept fare. Unë e s'pa ku mendoj ashtu, unë jam kryetari i klubit. Edhe fermat janë pasuri shumë e madhe, gjithmonë janë kreative, janë gjithmonë në aktivitetet më të vështira, më si them, me kërkesa më të vogla. Fermat janë persona që janë shumë besueshëm mi kryej ato punë, po flas edhe për projekte. Kështu që nëse sot është ky debat, nuk di sa do të bëhet debat sepse punët kemi të përbashkëta. Punët janë të përbashkëta. Po si kryetar që përmendet që ka aktivitete të ndryshme të klubit Alpin Prishtina, të gjitha të planifikuara, mundim na tregu pak disa prej aktiviteteve po, që i zhvillojmë për gjithë shikuesit që nuk e dinë. Po, është sektori hikingut, ku janë edhe ekspeditat, do të ka çdo javë, pastaj ka aktivitete brenda këtij sektori ku hyjnë edhe ekspeditat me ngjitje të vështira, që shoh Mont Blanc, që janë maja tjera për rajon. Gjithmonë është një program i cili është dinamik. Ekspeditat kryesore shpallën në fillim vitit, për shkak se duhet me pas kohë më përgatit njerëz, duhet me marë pushime, pastaj janë pak më të shtrejta, duhet me përgatit financiarisht. Është sektori edukimit, ku kryesisht Lumja dhe Kristiani i veprojnë, edhe sektorin e edukimit janë rreth 100 ditë punë me fëmi. Do janë projekte me fëmi, është scouting ose vëzhgimi natyror, ku mësohet kompasi, ecja malore, siguria, alpinizmi bazik, edhe është sektori projekteve. Dhe kjo është mënyra më lehtë për mua mi shpjegu aktivitetet tona. Në çdo njërin sektor është gjithmonë pjesa kryesore gvidave, cilët marrin pjesë me ftesë të menaxherave të projekteve për me i përkra. Siç është rasti i USAID-it ose i EU-s, janë 6 gvida të licencuar për ecje ditore dhe ekspedita, po janë të licencuar edhe shumë vajza dhe djemtë që punojnë me fëmijë dhe në projekte të caktuara. Prandaj mos më marr më shumë kohë, ju kisha dhënë kohë pak edhe kolegëve të mi me sqaru pak, me artikulu pak, pjesëmarrjen e tyre në këto projekte, edhe gjithsesi edhe debat, nëse jeni të hapur për një debat. Këtu jemi, ja, kështu që po e fillojmë debatin, pak. Abide, na tregon tash sa vite je në klub, tregoj që se cili i keni punët e ndara, sektor të ndryshëm, nuk bëni vetëm hiking ecje, po ka sektor të shumë dhe aktivitetet të shumë ta që bëhen në klubin Alpin Prishtina. Po, une kom fillu me klubin Alpin Prishtina që 3 vite tashmë. Kom fillu fillimisht veç me ecje, po tash jam edhe pjesë e grupit ku, që shë tha edhe Nazi,
bojmë, përveç ecjes, bojmë edhe shumë aktivitete tjera që janë gjithmonë në lidhje me ndërgjegjësimin e natyrës edhe në këtë rast normal ndërgjegjësimin social në komunitetin ku na jetojmë. Me Kapin, unë jam në tek pjesa e ndërgjegjësimit social, do me thonë edhe puna e aktiviteteve, edukimit në natyrë të fëmijëve edhe të rinjve, që përveç që bojmë aktivitete se qysh me dasht ma shumë në natyren, qysh me e vlerësu, ma shumë qka natyra na japë neve, na edhe i mësojmë ata se qysh, qysh na me e dasht ata në këtë rast. Ku Kristiani ma shumë mundet me folë edhe për aktivitete tjera të cilat na i bojmë, mirë po përveç ngjitjeve edhe ecjeve që bojmë, aktivitetet tona të përditshme janë këto. Kristian, po dalim pak edhe tek këto aktivitetet tjera, pastaj kemi shumë që ka me folë edhe për natyrën, se sa e dojmë në përgjithësi si shoqëri, po besoj që kemi mjaftueshëm vende të bukura natyrore në Kosovë në rajon, kështu që do flasim për të gjitha nga pak. A guqe me folë nësë? E ko alena? A i gare, pak. Po, është problem për ne ku të shkurt nga me i cik krejt aktivitetit, po mundohemi disa i cik i nazi e abidja. Na bojmë shumë aktivitete, ndollë që me rana ditës i kemë edhe 2-3 aktivitete me rana ditës njët, janë të ndryshme aktivitete me fmi, me të rritun, me qiklizëm, e kemi edhe sektorin e qiklizmit, ku kemi edhe një aktivitet këtë vit në qërëshore në bojmë, Bike Tour Kilimendi, ku fillojmë prej Kosove, shkojmë Plav, Gusi, Vuthaj, Tuz, Liqeni, Shkodre, se bojmë një trip shumë të mirë. E kemi edhe sektorin e përgjithësisë sociale, ku bojmë aktivitete me personat me nevojat e veçanta, hiking me personat verber, syndrome down, edhe me krejt kategorit e tjera, në fund vetë mujnë djetëtorë të kujësi ja përkushtojmë ketë mujnë e bojmë me aktivitete të përgjithësi sociale, ku që ato aktivitete ja u dedikojmë, bojmë lëshime prej pediatris, këtë vitë kemi zgjeru pak Ferizaj, Gjakov, vitën e kalu më pëtë të së të mendu, këtë vitë, 2023, këtë vitë planifikojmë u zgjeru dhe në disa qytete të tjera, që që punojmë shumë edhe dojmë kontribut edhe me shoqëri edhe pjesa tjetër është edhe të aktivitetet me fëmi. Vitin e kalum ka qenë një interesim shumë i madhë për aktivitetet në natyrë edhe aktivitetet e cilat i zhvillojmë edhe i mbojmë në ngërmi, në gjitje, lëshime militarë, garat me litarë, përdorimi hartës, busullës, ndezja e zjarit, bjetesa në natyrë, qësh me gjithë verion, jugun, lindjen, për florën, për faunën, lojët e këpurdave, lojët e qajnave, kështu që fëmija dhe të rriturit kanë mundësi me mësu shumë qka për natyren, s'pari me dash natyren edhe si të dojmë natyren, pas taj kemë mundësi natyren a ofronë shumë të mira. Ka shumë aktivitetet e tjera, pja dhe dhe lumës. Në të regon disa dhe lumëja, disa prej aktiviteteve dhe që sa koje pjesë e klubit? Po, unë në klub jam më shumë se 7 vite, fillimisht kam fillu me ecje. Mandej, pak të aktivitetet, sidomos në sektorin e fëmijëve, kam lidhë dhe me profesionin që unë e ushtroj. Jam arsimtare gjeografisë, edhe normal që mu ka përshtatë. Mandej, pak më vonë jam inkuadru edhe në sektorin e fëmijëve, ku edhe veproj. Dhe me thonë aktivitetet që i baj edhe me nxënësat e shkollës time, dhe me thonë ku punoj, mirë po edhe me fëmijët e tjerë janë të shumëta. Tash me qenë se më lidhët edhe me profesionin, sidomos orientimi në natyrë, për pos hartës edhe busullës, dhe me thonë që e mësojnë shkollë, ma dhe ato aktivitetet e gjitha i mësojnë edhe jashtë, mirë po për pos kësaj ka dhe mënyra dhe metoda tjera në natyrë se si të orientohen. Qka shumë e rëndësishme edhe që gjithmonë ju potencojnë zonësave që na duhet njëtë, është edhe mbijetesa natyrë. Me qenë se jetës nuk i dihet, edhe ndë njëherë mundemi me qenë në rastë edhe në situatat ndryshme, edhe ato që a imësojnë dhe me thanë branda kësaj kohë ose periude, atër ato kanë mjë ndërshë gjatë gjithë jetës. Diçka që ka kësha dashtë me potencu është që nga viti 2018, më thonë për herë të parë, e kemë unë, si arsimtare, kom po kampingun me nxënësat e klasës, po mendoj të shkollës time, ku unë punoj. Fillimisht ka qenë si sfidë, mirë po viti dytë joma,
Kështu, gjithmonë, un print i kam për krah në këtë aspekt, me qenë se i kam falenderu, me qenë se më kam për krah gjithmonë, edhe vazhdoj ta kem këtë për krahje, me thonë me këto aktivitetit që normal vazhdojnë të bëhen. Je edhe më afër fëmijëve edhe në shkollë, kështu që pak a shumë mundesh me vrejtë se sa kanë dashuri në përgjithësi për natyrën, me ndonë që në përgjithësi si shoqëri e dojmë natyrën, e ruajmë, edhe mundohemi me imësu këto gjërat elementare duke fillu prej mbijetesës, orientimit në natyrë që e cekët? Një prej qëllimeve dhe objektivave të mija, tash edhe si non, mirë po edhe si arsimtare është që ti familiarizoj sa ma shumë me natyrën, edhe, dhe me thonë, ti bëjnë zëndësët që ta dojnë sa ma shumë natyrën. Diçka që ka mujtë unë me vrejt, për shamull, për këtë periudh, ndoshta 7 vjeçare, që i kam bëha këto aktivitete, me thonë, kam arrit që me dash natyren ata. Me thonë, gjithmonë pytjat që mas shumë t'im bahet, si do mos thonën ku shkojnë shkollë, është kur po dalim në hiking, ose kur po bahet kampingu. Diçka që ka kësha dasht me potencu dhe të kolegë tjerë, jo vetëm shkolla pavarësia, ku më punoj si mësim dhënëse. Mirë po, këto aktivitete ma uzgjeru edhe në shkolla tjera, se me të vërtet, fëmija në zënëse tonë kanë nevoj për një gjëtë të tilë. Me thonë, kjo ka pas ndikim shumë pozitiv të nxënësat në shkollë, sidomos të socializimin mes tyre, mande njohja natyrës, mos flasim për mbijetesën natyrë, orientimin që kam pas shumë ma lehtë, ose për shembull, me qenë se gjeografia normali ka si njësit atje malet, edhe për shembull e kom pas një nxënëse, cila gjithmonë më ka përcjellë, edhe në këto ecjet kur unë kam dalë në hiking, edhe në klasën e 9 mësohet Kosova, mësohen malet e Kosovës. Edhe kur ka dalë më pyet, edhe tash i potencoj ke malet, këtu jam kam, po sa letë ka është, më thonë, me mësu. Edhe ndrysh është kur e sheh, mandej, jo betëm geografia si landë, me thonë që në mësën me këto aktivitetet, mirë po kristi e ceki edhe florën edhe faunën. Dhe me thonë edhe arsimtarët e biologjisë, unë kisha bathire, kështu si mësim dhënëse, kishin shumë mirë që me u bashkangjit për shemull të aktivitetet tona, ose për shemull arsimtarët e edukatës fizike, edhe landë ose profesionet e tjera. Shumë rezultatit që ne i ka bu kurikule a Kosovës, me thonë me këto aktivitetit që ne i bajmë me nxënësave që i arrim atje. Edhe ka nevoj për pos teorisë gjanat me i pa dhe në praktikë. E keni mendu këto aktivitete me iftu edhe shkolla tjera? Keni pas bashkëpunime edhe me shkolla tjera? Kanë fillu me u zgjeru këto aktivitete? Partë të isha ndërlidhë, po... Në Prishtinë, ndoshtë edhe në Kosovë, lumja është shambull, që ka fillu me shkollën e vetë, më i me thonë, nuk po më kujto që ka organizu në i arsimtar direkt, edhe kanë fillu, vitin e kalum, kanë fillu disa arsimtar mu angazhu dhe me bua aktivitete të ngjajshme shambullin e lumës, kështu që qëtë vitë kemi me u zgjeru edhe në për shkollat e tjera besaj, edhe është një shambull shumë i mirë, që ka fillu lumja dhe kanë vazhdu. Që që aktivitetit tona nuk jënë vish me dalë dhe me buqef, po na indirekt edhe direkt ndikojmë edhe në shëndetin fizik edhe psikik të njerëzve. Që që jemi të jam ndryshu jetën njerëzve, edhe tashtë është të rritë me të madhe marrin pjesë, bile ata që nuk marrin pjesë njën pak jo të diskriminum. Në qëtrasta, për shamull, kemi edhe prej kolegve të ju, këtu në Dugagjin që i vinë me neve, dhe televizioneve tjera dhe krejt, kështë që pëtëftojme edhe ty me u bo pjesë aktivitetet e tona, në hiking, në vrapim, tash kemi fillu dhe vrapimin e mëngjesit e kemë, kështë që kemë shumë aktivitetet dhe jemë të i zjeru. Thjesht jemë të jam ndryshu jetën bashkë në spori vetit edhe njerëzve të tjerë, edhe për shëndet edhe në gjithë aspekt. Në aspekte pozitive. Pa qeter. Nësë mundet me nga të regu prej kohës themelimit, sa është zgjeru grupi, sa ka edhe vullnetar tjerë që vinë, qofë në ECE, qofë për aktivitetet që bashkohen, e fillu që gjithë dhe të më shumë të rritit kënë numër? Absolutisht, është një ndryshim, këtë është diçka tjetër. Ma dje, më i me thonë që kemi ndiku në vendosin e një, jo vëtëm klubi jonë, edhe klube tjera, e kemi kriju një shtres kulturore, e cila egziston sot në Kosovë. Edhe prej kolegve tonë, pej guidave, pej
njerëzve që punojnë me fëmijë, kemi kuptuar që edhe Shqipëria apo edhe Shqiptarët e Maqedonisë janë ndiku prej Kosovës, do të thotë një valloj shtresë kulturore të quaj shumë pozitive, sepse nuk është hikingu ose ecja malore, nuk vetëm një ecje. Masajna që ndron socializimi, shëndeti, kultura malore, edhe njohuri gjeografike që i theksoi lumja, sepse shumë pak e njohin vendin tonë. Është një fjalë urt popullore që thotë njerëzit shkojnë në Amerikë, po kur fshati ngjitun. Asnjëherë. Do të kjo është ajo kryesore që ne kemi zbulu Kosovën, sidomos gjatë pandemisë kemi pas to, këto si nuk më ishim medal jashtë, edhe jashtë vendit edhe kemi eksploruar për Kosovë. Kemi bërë shtigje të reja. Kemi projekte të caktuara për me kriju shtigje. Edhe me vite u kriju kjo ideja. Unë më thon që në fillim kemi dalë në 20 vet, gjatë vitit 5-6 herë. Tashti janë dikun 5-60 dalje brenda vitit, ka dalje që janë 30 veta, ka dalje që janë 100 persona. Deri 100 persona. 100 persona. Është vështirë me i menaxhu, kur është në numër më të madh. Është përgjegjësi e madhe, unë e marr shumë seriozisht edhe klubi fatmirësisht e kanë këtë, jemi madje një klub që e kemi atë vulën e sigurisë, deri më tani nuk na ka ndodhur ekses të cilat ja vlen mi theksu. Janë gjithmonë 2 ose 3 gvida, kemi numrat e policisë, çdo 2 vite i krym ndihmën e parë, kurset bazike. Përpiqemi me vëmë maksimumin madje, edhe muzikën që lëshojmë në autobusa, ne e caktojmë. Terena të pikë. Është një loj terapie që të suset të quj, edhe po mundohem me ndiku. Sepse o rritë kualiteti, o rritë kërkesa, njerëzit janë më kërkus, njerëzit janë më, si të themë, më të panvarun, më të guzim shumë ato kërkesat e veta. Edhe sot nga dërgojnë edhe vrejtje, cilat nga ndihmojnë më zhvillu, nga dërgojnë edhe përgzime, po flasë vetëm për hikingun. Për pjesën e fëmijëve theksoi lumja shumë mirë, ajo është një mision jo vetëm i klubit, ajo është mision kombëtar. Ne jemi shkput pe natyrë, ne shqiptarët, pa marr kushdo tjetër. Po po tjerë shkput, për shembull, po kanë fituar industri, kanë fituar punë, çakullim, ne jemi shkput pa asnjë çmim. Vetëm jemi shkput pe natyrë. Prandaj mendoj që është një mision për të ardhmen e afërt, më marr me fëmijët më shumë, edhe prindrit edhe shkollat, sepse ne jemi vetëm i klub. Fillet e hershme kemi punuar me ambasadën britanike shumë vite. Kanë përfitu shumë fëmijë të Kosovës, por nuk ka pas qëndrueshmëri, nuk ka pas vazhdimësi projekti shumë gjatë, edhe mendoj që sidomos këtë vit kemi me qenë shumë të angazhum, edhe kemi mundu me lonë një gjurmë kulturore edhe të fëmijët, edhe të prindë të tyne, po s'paku edhe të ne, me pas si mision për tarë. Po shpresojmë, a vite shumë mirë të ceku nazi edhe socializimin, pasi që kom pa shumë raste që vinë edhe vetë personat të caktuar, jo me shoqëri ose jo me ndonjë familjar, po vinë edhe vetë edhe në ngjitje apo ecje. Po, ka shumë raste, dishta vish me ndërlidh me këto që anazi e ceku shumë mirë, ish ma largë vikendin e kalu me pata një trajnim me disa partnera prej Macedonisë dhe Malit Zi, du më thonë ke një mësuse edukatis fizike që thanë Kosovë, nuk jom kanë kërë kështu, tha po jom kanë tha këtë malet e Kosovës, tha i kom shetit, tha se jom këtë pjesën e ish gujde një e një grupit, qka do, vishë tha, onë e tha, Kosovën tha, ja du tha shumë malet, tha që i keni, do më thonë, ajo kur nuk i shkojnë në Prishti, nuk i shkojnë në Prizren, po, i shkojnë në Sharë, aden i shkojnë në Prevall, i shkojnë, do më thonë, aden, e dike Gjeravicën, tha një katër herë, tha e kumë bo Gjeravicën, aden edhe i njofke krejt klubet, i njofke njerëzit, aden do më thonë, a kështu të amon me dollë me shetit për shambull qytetin, ose kështu të nuk i shkon. Edhe tha sartë të mbjen puna kështu të marrë në Kosovë, tha unë e direkt tha shkojnë male. Edhe është një farë, ajo pika ku ti e gjenë vetën shumë mirë në natyrë, në male. Unë e thamë që është një verzion i jam i shumë i mirë kur të bëjë qësën aktivitete, kur të dalë në ece, kur të bëjë aktivitete me fëmi, në bjeshk, me pas aktivitete fizike. Për mu, e shot një abide krejtë shumë ma të mirë, shumë ma mendoj ndryshe edhe gjithsesi që edhe kjo puna e socializimit është një gjo shumë e mirë që tha edhe nazi që me të vërtet ndikon jashtë zakonisht shumë në mënyrë pozitive, normal, se përveç që socializohemi me njerëz, jemi tu e pas një gjotë përbashkë me qata njerëz në qatë hapsirë të cilën jemi tu bashkë vepru. Kështu që po, është shumë e rëndësishme. Socializimit një të nko, ndikon shumë pozitivisht edhe tek fëmijët me aktivitetet të shumë ta që mereni, po sa është vështirë dhe përgjegjësi një të nko me i bo këto aktivitete me fëmijë?
Përgjithësia shumë e madhe. Po e cek edhe më herët, dhe më thonë për krahjen e pakusht prindërve kom pas. Edhe vazhdoj ta kem. Socializimi të ta është shumë i madhë. Për shembol, unë zakonisht kur i qes natyrë, fëmit janë të moshave të ndryshme. Edhe për shembol, edhe pse jetojnë një lagje, ata njani tjetëri nuk e kanë njoft. Po me këto ecjet, kanë fillu të socializohen edhe kanë bërë shok. Ka qenë një gjë shumë pozitive në shkollën tonë, që zakonisht e dim në përshkolla ka rivalitetin mes klasave ose gjeneratave. Shto ecjet në atyrë, dhe me thani, kanë bashku ata. Edhe ka pasë ndikim shumë pozitive, dhe shumë dikime tjera në aspektin pozitiv. Mandej, aty, qka i kësha potencu dy djem, njani ka qenë klasën e 6, njani në klasën e 9, edhe ata të pasionu pas bicikletave, aty do me thonë e kanë zbulu atë dashurin e tyre për bicikletat, edhe mande i kanë vazhdu aktivitetet edhe në lagjët e tyre, edhe shumë rastet e tjera, që do me thonë fatmirësisht, gjithmonë në aspektin pozitiv i kemi zbulu. Kërë jemi tek fëmijët Kristian, pëndalim pak edhe për ata që po na shikojnë, me të regu se si shka një aktivitet ditor, për shemë, si bëhet mësimi orientimet në natyrë, mbjetesa në natyrë? Ko në fundit mundomi, bojmë edhe kampe me fëmijët, po për marmë një ditë fillojmë në ora 10, edhe për afërsisht deri në ora 4, përshka këse dhe lodhen nëse veqë, në varët edhe prej moshave, se nëse jenë moshat vogla, prej 5-10 vjeq, ata lodhen me 4 orë aktivitet, lodhen, po fillojmë, vinë, shumicin aktivitet i vinë mbojmë në gërmi, po kemi fillu mu zgjeru në Kukaj dhe në regionet e tjirat e cilat janë të përshtachme për fëmijet, fillojmë me në gjitje në murin alpin, ku fëmijet i provojnë ato në gjitje të alpine për mes në muri, me durë dhe ku janë të siguru me litar, ndohan në grupe, pas përfundimit të aktivitetit në murin alpin, ata e mësojnë ndërtimin e tendës, që është ndërtohet, ku du të me lanë, cilin ven, mos me lanë në vend të lakshtis, me qenë i rafsht e tjera, gjanat e tjera. Në ndërko e bojmë garen me litar, tërheqen e litarit, shigjitari, nëse kemi ko, ka shumë herë i lajmë gjysën aktivitetet vëse ma shumë, përshka këte kohës e limitume, edhe në varet prej grupit, bojnë edhe shigjitari. Pas shigjitaris, mësojnë orientim, përdorimin e hartës, pusulles, orientimin e natyrë pa pajisje hartë dhe pusull, përmes djelit, drojve e formave të tjera. Pas orientimin, mësojnë edhe për mbijetis, ndimin e parë bazike, numrat e kontaktit, përshemë numrin emergent, jo rikujtojmë që në një dyshin dhëtë me thirë e format e tjera, që është më orientu, që ka me bo, i mësojmë për mbrojtjen e natyres, kujdesin e natyres, na e kemi bo për pës anës me fmina, bashkë me nazën dhe me krejt, punojmë edhe në anën edukative, ko që shumë si klub, ku bojmë infografika, vazhdimisht, ndoshta në javë të publikojmë një online, ku ato i bojmë njëre vullnetare, me idenë që me i eduku dhe për mes internetit, në anën digitale, për mes rjetëve sociale, njerës me i eduku për shambull Leave No Trace, ok, mos le gjurëm, aty i gjenë të gjitha informatat, veç Leave No Trace është një trajnim një ditorë. Po na mundomi me bo një përmbledhje, që kur të imësojmë për, jemi të tentu për mes fëmijëve me i eduku dhe prindë. Me thonë, me imësojmë ata që nuk bëmë e hudhë në beturinat, që është ndikojnë anë ato natyrë, po që është mundën me ndiku dhe të kafshë të egra, nëse një kanache Coca-Cola's, ajo ka sheqerë dhe një kafshë e egrë mundet me kafshu për shkak të sheqerit edhe me u lëndu dhe me ngordë për jasaj, edhe format e tjera. Tani ndezja e zjarit, mbrojtja që është duhet me dhe zjarin, kur të largohemi duhet me ndalë krejt për shkak se mundemi me dhez malin edhe nëse dhezmi malin nuk është veç malin që e dëmtojmë. Po i vrasim me qindra mira specia të kafsh e specia e shumë qka tjetër, dhe me thonë shumë shpirtra të tjerë i vrasim nëse e vezmi zjarin. Bojmë edhe gare në orientimit e kemi fillu edhe promovimin e sportit e orientimit, orientirin, ku për pas që mësojnë orientimin, ata marim pjesë edhe në gare në orientimit, ku i gjenë pikat në përmallë, si navigation që i thojnë në anglisht, që që ka shumë aktivitetet mira, në fund edhe ka dhe shumë qka tjetër që s'po më kujtojnë për momentin, po kjo është paka shumë dita të cilën na e zhvillojmë. I mësojmë për këpurdhët, cilat këpurdha bënë mi hangër, cilat jo, na e përbërë përdojmë i pak si hajgare, si këtë pjesën e këpurdhave, dy, ja, dhe më thonë, mundë dhe me i
një lloj të këpur dhe s'mundimi me hangër vesh njëherë. Më thonë ato helmusen edhe nuk mundimi ma shumë. Që që i mësojmë për natyren dhe mas aktivitetit tonë i ditor, na njofin, na dojnë fëmija, na përqafojnë në fond me rënë krejt dhe kanë me padurim presin me marë pjesë në aktivitetin e radhës. Që kjo është paka shumë pjesa. Ja, thjesht ja ndryshojmë jetën edhe në kurishojmë edhe në rrugë edhe masa nej, na njofin, na përshëndetin fëmija dhe është knaci e madhe me po. Lume, ka pas raste kur ndoshta fëmijët kanë ndiku pozitivisht tek prindërit apo tek familjarët tjerë të tyre, që përmes tyre kanë dëgju që po zhvillohen aktivitete shumë të mira, pastaj kanë arë ndoshta të moshës madhore. Njerë fëmijët, pastaj prindërit e tyre apo familjarët. Ka pas raste të tilla? Po, ka pas raste të tilla, edhe fatmirësisht tash nxënësat e mi veç janë studenta. Edhe shpeshherë më ka rastisë në ecje i kom taku, domethënë kanë vazhduat traditën e ecjes. Edhe shpesh herë edhe disa mbajnë thirrje që dalin bashkarisht, do me thonë t'i kujtojmë ato ditë kur ata kanë qenë fëmi, po shumë pozitivisht, do me thonë, kanë diku edhe të prindës. Ndalim edhe pak tek ecjet, dritash sa ecjet, sa në gjitje i keni bo prej që jeni pjesë e klubit e din, paka shumë me numër? Është pak e fështirë, kjo në vitin e kalume kemi festu 10 vjetorin e klubit, e kemi majtë një ndej me antarë, me miqë, me partnerat projekteve, edhe mendoj që dikon ndoshta vetëm ecje të programit janë dikon ofër 400. A bide për ty? Ke ndonjë numër shtu në mendje për afërsisht sa ecje, sa ngjitje i ke bërë deri sot? Prej që je pjesë e klubit. Jo, nuk kam. Në kështu që po më kujtohet, nuk e di se tash më ia nis edhe me edhe me aktivitete tjera që i kom bo, definitiv nuk e kam një numër të caktuar, po që shë tha edhe Kristioni, me të vërtet na ndashta është kjo puna që përveç ecjes na bojmë edhe aktivitete tjera, edhe tani kur t'i njihim, i njihim edhe ato dhe na udalin e bojmë një far komplet kështu. Po definitiv muna me thonë që ndashta mi 30 po, definitiv. Ndojnë pak edhe tek vendet natyrore, të cekëm shumë herë që ka shumë vend natyrore të Bukura, Kosova, që atë janë vendet që frekuentohen mësë shumë të i për ecje, edhe ato që cilësohen pak më të vështira. Fillimisht, kjo varë për programit që i bujnë ne, dhe dhe këtë botë programit në fillin vitit, i përshtati Mistinës, Motit, Kërkesës, Natyres e ecjes, ka, dhe dhe në Kosovë janë 6 kategorit e ecjes. Kosovë gujdat e përdolin sistemin Zitran, S.O.C., i cili është pej nishi dhe njësht. Nishi o gërmia, e ke parasysh, ose rruga që shko njeri në shpi, dyshi fillon mali, kategoria 3 kur fillon ti me vërdor dolen, pak mu kap në përdeg, me larku deg. Të shku duke u vështirësu me nivella. Shambull 6 është me borë, me helmeta, me litar, majat e fështira. Duhet programi, unë e gjithmonë po këm gulli kur përbojmë programin, me qenë i përshtatëshëm për njerëzit, cëcit nuk janë shumë përgaditun për ecje. Jo për profesionist të ecjes. Për arsye se emisioni jonë është më marrë me këta, ta që janë profesionist të ecjes, sigurisht dalin hicin vetë. Nuk ka nevoj... Në nivel jemi aty 2-3 apo? Ne në Kosovë kemi dhe në 3, dikon, po ka edhe segmente të shkurta ku ka edhe 4 të ngjitjes. Ai është sektori alpinizmit pasaj, aty është grupi alpinizmit, është i veçantë brenda klubit, edhe është në kuadër të hikingut, po është alpinizm, duhet me pas licencat e caktume. Po them, vendet matë mira, jënë Sharë dhe Bjeshtë e Namëna. Dhe të sa, në cilën dopë që prejkë për i tyre, si prejkë e mbrod, si prejkë e në Gryke në Rugovës, Bjeshtë e Istogut, ose pjesën e Prevalës, Brezovicës, të ojmë Bjeshtë shumë të bukra, sido matë Sharë i ka pjesën veriore, bora rinë ma gjatë, edhe mundesh me bojecje dimnore pa rezikë, që të mund po flasë me gujtë, me organizim. Këtë Kosova është e bukur, vitet e fundit ne kemi punu edhe me projektet e USAID-it, në rjetizimin e shtigjeve dhe regjistrimin e tyre, edhe kemi fillu me izbulu që edhe ofër Prishtinës pas ka shtigje shumë të mira për ecje, Golaku për shambull, e kemi një projekt, jemi të punu aty, i është shtigje natyrore, ku mundet me dalë, dhe një person që nuk është i përgaditur dhe me pajise, nuk i ka asë pajise, tas një par patika thjeshta, edhe ne, do thotë, po duhet me përdorë programin tonë, më bo kreativ, që njerëzit me pas ambicje, jo me shkatru në gjitjet forta, që me ahu vullnetin krejt, po në eci ku ti mundesh me marrë dhe fëmijun edhe ta fërmit pa pas problem, edhe ka siguri. Pra ndaj nëse pytë, cila pjesë e Kosovës është ma e bukur, unë mendoj që kjo varët për klubit që e organizon ecjen. Klubit duhet me qenë kreativ, me ofru shumë siguri, edhe me ofru knaci e ecje, me ofru zbavitje,
informacion për rajonin ku ecet, këto kërkojnë njerëz, nuk kërkojnë më shumë. Edhe gjithmonë po arrim këto, po besoj 99% raseve, ngjitjet e vështira janë diçka tjetër, sektori alpinizmit në shpallje theksojnë, përgjithsinë, rrezikun, madje jashtë vendit kur dalim kemi kontrata mbi aksidentet. Do të ka raste kur të na s'ka pas, falë Zotit, por kemi pa, unë edhe Kristiani kemi pa edhe në Francë edhe në vendet tjera të botës që ka pas aksidente me fatalitet. Ne kemi kontrata, e nuk na jep siguri as neve, as njerëzve që vinë me neve, mi po na bën me kuptu që është ndërmarrje ekipore, është e përbashkët, nuk o ecin Kosovë, është pak më e vështirë, më rrezik, edhe mundohemi mu stërvit. Kemi bashkëpunim edhe me FSK-n në kuptimin e stërvitjeve psikofizike dhe teknike. Këmbejmë ata për neve në aplityre, në sektorin e kërkim shpëtimit, edhe mendoj që jemi mirë madje tashti kuptimin e klubeve në Kosovë, vitet e fundit është, Kosova është më mirë se rajoni. Për momentin, vetëm Kroacia që ndronë më mirë. Klubet Kosovë janë të organizuar shumë, madje ka Gvida, femra që dalin, punojnë, e kanë, do të thotë, të ardhurat e kanë për guiding, që shumë interesant. Gvida nuk njëtë si profesion Kosovë, shteti jo nuk e një, ende nuk e kuptonë, ose ne s'kemi mujtë mi lobu sa duhet, për ndryshe janë të marë edhe rajoni shambull për i mënyrës që shorganizohen në Kosovë. Përmende që koha nivellet të shumë të po ashtu Dallonecia dhe prej stinës në stinë, po për juve personalisht, cila është e preferuara, cila stinë? Mu personalisht, duke mos pretendu që kjo është edhe strategji e klubit, është pranvera hershme edhe vjeshta e vonë, kur bjen dushku, është një farloj ndjenje që natyra për një me po ndryshon në shenë ndryshimin direkt. Në pranverë e shë gjelbrimin, e shë ato lullet e hershme që dalin për lartësi alpine, edhe ki i denë ndryshimit. Këtu në Prishti nuk e ki. Nuk e din kur ka orë pranverat, ma paket, po nuk e jeton shumë. Kjo mu pëlqen shumë besoj edhe tjerve, po që kom taku njerë që ju pëlqen dimri, a pjesa ma është për e dimrit, ju pëlqen shumë. Ju pëlqen se njën shumë tegë, njën shumë gjallë atje gjatë në gjitjes, mund me përdor pa isjet, kanë liri, e ka atë ndjenat e veta, kështu që kjo pak personalin, të shta. Po, sa për këtë mu është pranvera, është me dhe vjeshta. A bide për ty? Edhe për mu është pranvera. Po mënej pranvera në general, e cëtë mas shumë të kom qaf me i bo në qatë ko, dimni nuk më pëlqen heq, dhe shta me u mos lidhë me ato që e tha, une për vete nuk nashta edhe menoj që është ashtu të dhe puna qysh sa më nëshmi bo hapa të më dhaj, se që tha edhe në azit vynë një fatë pregatitë se edhe dimnet, po mënej se cilën stin, ju vesh dimnet, po se cilën stin është pregatitja normale që asaj sezonë, se për shamu për mu për dimnet mendoj që është shumë eron me ecë, nuk muna me që as komën, kështë që dimnet kom qef me mos me bo ecje, po mënej kështë jo mos me bo, po së shumë pëlqen për shamu shumë pëlqen pram vera, edhe vera më pëlqen, po mduke që është nështë shumë dzatë, kështë që shëta tash se cilin për e gjithë një atë një. Po jo pram vera më pëlqen, shumë së është edhe koha është tamon ashtu ki djel, ki vransina, mundet me pas shi, mundet me pas bordikon, apetën është ashtu kritiki me një val, me një sezon. Lume, a pajtosh në vitën, njënë të njëtën? Jo. Frekuenca jo? Jo, ose mu më pëlqenë sfidat. Në më thonë, më pëlqenë edhe ecjet ndimër, edhe momentin që janë sfiduse, më pëlqenë me sfidu vetën edhe me pasër të jam. Janë të mira dhe ato ndimërit, për post pramverës edhe dveshës normal që janë shumë të mira, po edhe ndimëri ka ato dvetët. Kristian? E veçanta në Kosovë është që na i kemë 8-4 stinë, më thonë kemë pranverët mjaftushme, verë, të nëzet, vjesht mirë edhe dimen, ne se jo shumë i ftof tash këto vitet e fundit, por se kemë borë, për shumë o Brezovicën, po më pëlqenë krejt stint, kisha dalu dhone pranverën, vjeshtën, po edhe dimen më pëlqenë bora, më pëlqenë edhe skimi, si sport maljorë, kështu që krejt e mira e Kosovës është, njeme jemi me një band shumë të mirë që i kemë të gjitha stint, se ka për shumë i veriu, Suedia, atje nuk kanë shumë vera, ata e kanë më shumë vëtoftë. Më thonë, kur ka qenë vitin e kalumë, këtu minus plus 40, atje ka qenë, unë kom qenë në veri, ka qenë maksimumi 10 gradë temperatura. Kështë që ata pak e shiojnë në zetin, shumicën e kanë vëtoftë, ose meri që shiju e shumë qka. Kështë që na jemi, e kemë një event shumë të bukur me të gjitha stindë, kështu, me i përmledhë.
përveç stineve, deri tash mundesh me vequ ndonjë ecje që t'ka bo më shumë përshtypje? E di që keni pas shumë e shumë, po ndonjë malja, po ndonjë vend natyror që ju kalon pak më shumë përshtypje? Ka shumë, janë njësë prej vështirësis, mu që kam kalon që e kom në ndjenjë, kështu është një aktivitet që e bojmë në pediatri, superheroj në pediatri, 2019 e kemi organizu për herë parë, ku fëmijëve aty të shtiri ju dhajmë dhurata. Unë me thonë është aktiviteti i parë që edhe ma i rëndësishëm edhe kam e mbetë kështu, për ndryshe prej vështirësis edhe që kemi kalu shumë mirë është Mont Blanc, 2022 kemi pasë, kemi me bu prapë këtë vitë, kemi shumë aktivitete, kemi në Sloveni, Triglave, tjera, po kemi edhe në Greqi, Meteorën, kështu që ka, e kësha vequa ato në, si aktivitet kështu tonin, për ndryshe i kemë në kejtë Kosovën, që është e tha dhe nazi, i kemë shumë të bukur, kështu që për të ftojmë edhe ty me u bo pjesë e jonja e aktiviteteve tona. Tek nivelin një dë, pastaj që atë koha, një gjysë dë, do të vi. A ke bu hajk ti? Hiking nuk kom bu, po që atë sot merë një motiv kështu për juve, kështu që do të bashkan gjitëm së shpeti. Gresa vjen në hajk, kështu që shembul shumë i mirë. Edhe shumë të tjerë, kështu që po ndikojmë edhe shoqënia vetë edhe tani te shoqënia ndikojmë shoku shoqen edhe pe shofin që po kalojmë mirë. Na jemi tu e promovu kur po bojmë hajgore me përdor teknologjinë, na kur dalmi në hajk ju thojmë naluni bani foto sa më shumë, promovone për mes rrjeteve sociale, fotografive dhe videove që i cekë dhe Abidja, ajo e huja nuk e di kush ka qenë ajo mësusja apo profesoresha, për mes videove, fotografive, videove, na jemi të e promovu, e kemi promovu Kosovën, edhe kena me vazhdu në këtë formë, do me thonë, me ishfaq në për mes rrjeteve sociale, bukuritë Kosovës edhe krejtë rajonit. Po për personat, për shembull që vinë për herë të parë, nëse vi on në të ardhmen, keni ndonjë kurime tek postimet në rrjetet sociale se çfarë përgatitje duan, qoftë në për ushqime, qoftë për veshje, ka ndonjë postim se si të përgatitet një person për me ardhë në ecje? Po, kjo i ka, si themi, është kuptim metaforik, është thik me dyteja, sepse ne kemi gjitha listat e gashme, i theksoj Kristiani, bujmë infografika, do thot janë vizatime, informative, me përshkrimet vogla, e ke shumë qartë qka me vesh. Edhe, po pak ju i bon problem njerëzve, sepse stresohen, meren shumë me veshje pasaj, pa e kuptu që ecjet e para duhet me dalë, duhet me socializu me njerëz, mi po që ka kanë vesh, qëfar loj ecje është, po për me kalu këtë loj sfide, me t'i quaj fillestarët e ecjeve në Bjeshk, kryesisht e kemi grupin A dhe grupin B gjatë ecjeve. Grupi A shkon pikën kryesore, më rinë majë, grupi B në Lugina, ose në Alet të Krujet, edhe e shijan sa do pak, pa u lodhë shumë, pa pas nevoj me bo ecjet gjata. Gjithmoni gvidrin me këta, një është me grupin që ka esë për para, grupi parë këthejet, i mërë këta këthejet në autobus edhe kjo është, jurim gati, i informojme edhe gojarisht, mi po në mendoj që ecja mësohet të dalë të ecë. Veshjet për ecje mësohen duke dalë. Nuk mundesh me shku në gjim edhe më përgadit për ecje. Tut me dalë me ecë. Po i bjenë, si ku me shku dikun ti më përgadit, pasaj me shku në gjim. Nuk ka sens. E para është, që a thojmë na, është një marveshje me vetën tënde, muzgju herët, edhe me ju bashkan gjithë grupeve të ecjes. Kjo një falloj sfide mu zgju herët. Një spritojnë, kryesisht këto e kon vrejt, disa që thirin momentin e fund, thonë së mujta mu zgju. Edhe du të më marvesh me vetën tënde, për me bo ecjen, me ndoj që atë gjonë zgjiden edhe veshjeve, edhe kretë nuk është asë një loj problemi. O kur jemi të ushqime, që ka preferuat zakonisht me marë me vete? O dashmi, të kësu ndo shtonë ma herë to, kjo është një falloj edukimin, ushqime, në kom su shumë për këtyne nutricionistav që ka ushqime që na duhen për shëndet, që janë matë mira. Po kryesisht një nuk është asajo komplikume, është një sendveq i pasur që e punon të një natë ma herët, frutat, fata edhe arorë. Kjo është kombinimi ma i mirë për ecje. Do të të trija, zakonisht ne këto i marim edhe e konvrejt edhe tjertë 99%, sendveq i thjesht, do të t'i pasur, pa flas me përmbajtje, arorë edhe frutat, fata. A bide të rritash në gjitja më e vështirë për ty cila ka qenë? Në nëshme cilë sundë një? E cejko gjithë kur të vjen punat e në gjitja më e vështirë, nashtë nuk është kështët më e vështirë, apo në që... Po në që për me mi është... Jezirëca. është jezirëca, që Kristiani e dënë se gjatë krejtë rrugës ju më konë me Kristianin, nashtë ta kështët nuk është ma e fështira po për mund, që atë kur më bjen, kur dikush më pyjt, automatikisht të në e thomë jezirë, ca.
për e me, kur të mendoj, nuk është që u konë shumë shumë e fështirë, po e këmë pas një lëndem, ju më rëzu, e më ndaj ta një... O pa të konë shumë e... Shumë shumë më mira. Sërë që më kujtojë shumë mirë, veç e ti që u konë kon kogja e fështirë, edhe këtë rrugës i më konë me Kristianin, që ata për më konë kuptonë. Kristian, për ato pika që nuk i kujtojë në abitës më në zemë të nuk e dimi detaj, po na kemi komuniku me Nazin, mi konë grup kogja i mamë në Jezirës, edhe i kom thonë që e kemi një përsënës, ka thonë, sa jemi 60 persona, ka thonë, ane, një, sa shgaj e leje. Nuk për njën se kemi këshirë. Për që një djeni kushë. Ka thonë, kushë, ane, ka thonë, leje në regullë, sa gaj leje. A mu jo në nuk jo mbi të fundet. Mu i me... A ka pas rast të tila ndo njëherë, kur dikush është ljargu prej grupit, që është bo ndo njëherë, ndo një panik, themi kështu e vogël, kur është ljargu dikush prej grupit. Po, ka pas kur jë nda dhe, po jë nxetë më nëna ore, se janë disa territore, ku shtigjet ndohen. Sa do që gjesim në shirita, se nuk mund është krejt njërës dhe më ndajt nga të kërë grupi madhë, për orientime dhe fundi, gjithmoni heka ta, nuk i lojnë në pëllë, shirita drejtus, për ecje, ka ndodhë dikush që ka qeni pa dhe menëshëm edhe ka shkume një shtek tjetër, po kryesisht njërës kur hupin, një kapë një farë panike, edhe kemi komuniku me telefon, radio lidhje, edhe shumë shpejt është kry. Mi po njërës që hupin nuk ka harrojnë kore, ka një farë stresin, edhe njërës hup kur. Gjithmon është hera parë nëse humbe në pëllë, edhe jo, kështu aksidente s'kemi pas. Ato raste nuk është që ne gjithmon i mbojmë kontrolë grupin. I orientojmë, i informojmë, sidomos për kohën kemi shumë kujdes koha, sa menajt, sa kohë kemi me bo fotografimin një vend, sa kohë na duhet më gjithë maje, qështë është moti, nëse ndryshon shpesh i ndërprejmë e cjetë këthejmë. Por, kërë fjallat të rëziku, në pëllë ka rëzikë. Nuk është si kur qëto. Ka rëzik, edhe mundohem në autobus me informunjes, po dhe paranisjes, edhe njerë identifikohemi kush jemi gvidat me dorë, kështu, me emër, me mbi emër, kush jemi përgjesit, kuna me ju drejtu nëse kanë probleme shëndetësore ose kanë pytje specifike, edhe sa ma shumë i boj mundi grup. Kjo është siguria ma e madhe ku njësë njën pjesë e grupit, edhe fillojme kujdes për njëri tjetërin. Tëtë nëse dikush hindika, a prapa i fishlani, thot jo, këtu, adhe nëse se në tila. Kjo është ideja kryesore me kriju idejnë e lidheve të padukshme mes njerëzve, sepse ta pasuron ecjen. Për nime, kom taku shumë njerëzve interesant që jetojnë Kosovë, vajza djemë që kanë histori shumë interesante për sukseset në punë, karierë, edhe shkon rruga dhe qyshë. Tu bisedu e ki një farloj ndjenje që jetu marë informata dhe pini mekaniku të kerit, që s'kishe mujtë kur më taku dikun tjetër me to me bisedu, edhe të regonaj që për nime ka pas sfidat mdoja, i ka kalu, i ka kriju një biznes, edhe dyqysh të motivojnë. Ta është po ecë për qefë, po do me ecë për shëndet, po do me motivu fëmine vetë, ose e shoqën, ose whatever, adin edhe kjo po ta ebë një farloj ideje që për një me jetu po diqka, jetu e lo një gjurën kulturore të veni ku po jeton. Pa dyqem, për fund po do me të pyte dhe për aktivitetet jashtë Kosovës, do të ketë këtë vetë aktivitetet? Po, ja kështë adhëm fjarën Kristianit, është të marë shumë ato, Krist. Të regon Kristi më shumë. Po, disa i kemi shpallë në fillim të vitit. Pianisi prej prillit, e kemi Meteorën edhe Janin, që është një aktivitet shumë i mirë, ku për pas që kemi me bo hiking, kemi me vizitu edhe qytetin e bukur të Janines, Kalampakën. Masane, nuk i kemi shpallë krejt, e kemi me bo Olimpin, kemi me bo Triglavin në Slovenive që është i hapën, e kemi një prej aktiviteteve pak ma të shtira që e logarisim është Mont Blanc në Francë, është moja ma e madhe në Evropën përëndimore. Kemi edhe këtë pjesën e bike tour Kelmendi që i sjeka, dhe kjo i lidhë tri shtete, për mes tri shtete ka lojnë Plavë, Guci, Kuqishte, Kosovë, Plavë, Guci, Vuthaj, Tuz, Shkoder. Kështu që janë edhe disat e tjera që jemi të i shqyrtu, por do të ketë edhe aktivitetet e tjera në Itali, edhe në disa vendet e tjera të cilat gjatë javëve ose mujve në vazhdim kemi me i shpallë. Kështu që kemi plët aktivitetet, edhe Zvicërën gjithashtu do të vizitojmë disa maja atje, po grupet ma të vogla.
Unë për i falenderoj shumë që ishit pjesë e emisionit fundjavë, është kënaqësi me pas njerës të tillë në studio që ndikojnë jo vetëm në shëndetin fizik, por edhe në shëndetin mendor të njëjtën kohë tek njerëzit. Ju faleminderit shumë. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi. Do shihemi së shpejti, ja? Patjetër, po të presim. Gjithsesi, në të radhës deri në 2-3 jam me juve. Më shumë jo. Të dashur shikues, ne po shkëputemi për pak dhe rikthehemi përsëri. E në përmjet rubrikës Jeta në foto, ju sjellim rrëfimin e Behar Zogjanit, cili dikur ishte ndër gazetarët e parë të gazetës Rilindja. Në përmjet rrëfimit të ti, a ju thonë në kohë duke të reguar gjithë eksperiencën e ti në Rilindja. E ndjekim bashkë. Ishte vitin 1945, kur dhe doli numri pari gazetës. Ishte gazeta e parë tradicionale. Shumë autor, kryeredaktor, redaktore gazetar, kontribuan në këtë medie cila nisi vetëm me 4 faqe, e gdhendur manualisht me shkronja plumbi. Më pas ajo bë gazeta më e kërkuar në treg, e cila shtypej çdo ditë përveç të pramteve. Ky është objekti kur gazeta Rilindjes zhvendoset në Prishtinë, ndërkat sot është tërsisht e rënuar, e madje nuk ka as edhe një simbol për këtë gazetë. Në këto zyre dikur kalon të çdo ditë, Behar Zogjani, gazetar nga Prishtina, i cili një herit ishte dhe gazetari gazetës Rilindja. A i tregoj gjithë rrëfimin dhe historinë e kësaj gazete tradicionale të Kosovës, si dhe lidhjen e ti të fuqishme me të. E çdoherë që fletë për këtë periudhë profesionale të jetës të ti, a i ka shumë emocione. Një ndjenjë skajshmërisht e madhe, një ndezje organizmit, po si që ka ndonë rrëthanat që kemi jetuar pas 10 ditve, unë e kam marrë një nokaut, thëmë kushtimisht. E bëj një, marrë disa, një anket vogël, disa deklarata për disa pjesë marrëzme në simpozjumin e gjuhës që mbahaj në Kosovë, po flasëm gjithë 1985 në ngusht, për disa të huajve me përshtypjet e tyre për Prishtinë, si e kanë pa Prishtinë. Edhe sa po kam dalë prej redaksis, jem nisë me arë në shtëpi, më kanë dalë shërbimi sekret, dy natyrisht shqiptar, po të shërbimit sekret të kohës, edhe më kërcënohen shumë, më thonë adin që thotë nëse nuk botohet, kjo ishë vënu dy ditë nuk ishë botu, ne e kishim rubriken për të shtunën, ajo ka qenë të mërkurën intervjistën kur është bërë, tha te e ke vendin e din, tha ku e gjenë vendin. Natyrisht edhe me disa fjalë, për flasë pak simbolike, miradije. Do të më shanë, më fynë edhe përfundova me kaqë, naturisht që unë isha me udhërrit. Unë i kisha një këto mundësi nga babaj, i cili ka qenë shumë informuar, ka qenë intelektual i kohës, se këto jenë të pashmangshme. Unë kisha pa njerës të gjeneratës ime duke provuar burgun, duke përfunduar, zë i kisha përjetuar demonstrata, protesta. Unë kam jetuar në Tophane, në pjesën e Prishtinës, ku jenë bë mas shumë ti protesta, ose aty kush ndare, alisht pjesë e qytetit, thënë kush të mirë të qetë, ku ishte administrata, ku ishin sërbet, edhe pjesa knej e shqiptarve, cilët rebelohashin vazhdimisht, dhe aty filluan të protesta, edhe zgjati deri në kodrin e trimave, atëherë e quanin Vranjevci. Për që nuk më ka zgjat shumë ajo entuziazmi, po kjo më ka detyru me qenë shumë i përkushtum edhe shumë i koncentrum. Me thanë, me lypë faktet. Në gazetari, në Rilindja, kam pa shumë hajrin që kam kry fakultetin juridik. Sepse s'paku, nuk them që fakultetin ju bën ekspert, po ju mëson si ta hullum të një faktin, ta daloni faktin prej gjysëm të vërtetave. Edhe, pas taj ma shumë kam suar, pas fakultetit se që kam suar në fakultet. Ma shumë e kam su drejtsin për mes gazetaris, se sa që e kam su, sa kam qenë në studime. Edhe kështu pas taj
më ka përcjell fati, unë jam prej atyre kolegëve që i kam provu krejt format e dhunës, po ka kolegët mi që kanë vdekë, ka kolegët mi që kanë me të sakatuar gjithë jetën, që i kanë vizatuar kryqet me thikë në trupin e tyre. Kështu që ngella aty ku ishte dëshira ime, këto veprime të dhunës, ndaj gazetarëve dhe nuk ishë ndaj me, unë mas pako kam përjetuar, krahasuar me kolegët tjerë, më kanë detyru që t'jem edhe më kom ngules në krimin e punësime. Gazetaria ka qenë pasioni dhe dashuria e tij vetme përsa i përket profesionit. Ai këtë profesion vazhdon tashë të lirë, qoftë nga mendimi, shkrimi, por edhe interpretimi i saj. Unë kam pas një fat të veçantë me u rrit me dy gjyshër shumë të mirë, do të edhe babën e babës edhe babën e nanës. Me dy prind shumë të veçantë, një nanë e përkushtuar në skajshmëri për fëmijët e saj, edhe një babë idealist që në rrethanat kur mund ta merrni me mend fund viteve të 50-ta, kur kam lindur, ai ka qenë realisht në flugur më të madh të përpjekjes për me bë diçka për shqiptarët në një kohë skajshmërisht të vështirë. Unë kam lindur në një fshat Harila që është komunë fush Kosovës, që ka qenë okupuar në vitin 1922 nga malazezët gjysma e fshatit. Klasën e parë, kur kam shku një mullin në bank me gocën, Gordana Radulovic. Mësusi im, që ka qenë vetëm një fëmi malazez, në tjerë kemi qenë shqiptarë, unë mas pari kam su shkronjat në Qirilic, sepse mësusi e ka pas dhe tyrë, mas pari me mësu fëmion malazez, për kasi që identifikohaj si sërb, e tek ne pastaj si të dytet, edhe pse mësusi ishte shqiptar, edhe 90% të fëmijëve ishim shqiptar. E kam pa kërcënimin ditor të ekstremistëve, po them shlirë, të fashistëve sërb në fshat në derë që i kemi pas, krejto po i flasë si një fëmijë 3-4 vjeqar, 4-5 vjeqar, që vetëm sa i ka qelë sytë, edhe në base prej fjalëve të para që i mëson, ka qenë ruju prej Aleksit, ruju për isfetës. Aleks Gjilas ka qenë një ekstremist, një fashist derëm-derë, të cilit nga urrejtja që e kishte nuk lente gjatë zezë pa ju bashkë shqiptarve, e më kujtojnë, më kanë ngellë në kujtesë vllajimi madhi që gjithë natën të nëzisht i shkrujte emrat e herojve shqiptarë në dyrët e ti që ishte dyrë kule. E ajë gjithë ditën nga urrejtja me balga të lopve i fshinte dyrët. E njeri i cili ka mbyt shqiptare duke ja këput qimet e mustaqeve një nga një, duke i lidh prapa kuajve e duke i therë kuajt që kuajt me shkelma pastaj t'i mbysin ata. E në këto rrethana, në base diçka e mbrëmshme ndodh me ju që ke nevoj me regjistru ose me thanë që ka pëndodh me ty, kush jemi, pse jemi. Kam pas fatin me pas mësus jashtë zakonisht të mirë në shkollën fillore. Islam Vuniqi, një idealist i shkëlqyshëm, njërin që e maj menë gjithë jetën se më ka dhënë dhuratën e parë, liber ka marë prej ti. Edhe një Jetullah Sopiani më kujtohet që në klasën e 5 shkollë fillore, në festën e shkollës, e kemi përgatit këngën e Skënderbeut, Frynë Murlani me Stuhi. Dëbetohem edhe sot e kam parasysh të mbush e mendja i dilë të shpirti, derisa na dirigjonte korin e shkollës e këndonte bashkë me ne atë këngë. E në këto rrethana kam dashur gjithmonë, kam provu që të la gjurëm diçka. Kam dashur që të studioj gazetari në Zagreb, në Kosovë atëherë nuk ishte. Babai ndjerë ishte kategorik që të mos dalë jashtë Kosovës, sepse ata pak student që shkon në përqendra të ndryshme të ish Jugoslavisë, kesh trajtoheshin shumë prej shërbimeve sekrete serbe. E kur jenë në Kosovë, e kur jenë me ma shumë njerëz, është pak ma lehtë me shpëtu. Vetëm në ndër e kam pasë këte, pjesërisht aktrimin. Jam munduar edhe si fëmijë edhe në shkollë të mesme që të aktroj, po jam dalë në gazetari. Kam konkuruar një të në kohën në televizion edhe në Rilindje, jam pranuar në Rilindje mësë pari edhe jam dalë aty, kam betë që po të mos ishën rëthana që fërën
kam besu që kam e vdek në rilindje. Rilindja nuk ishte vetë se një pun për Beharin, por ishte një shtëpi e dytë për të. Si është një, sa ka qenë, po, thjesht, cila ka qenë për qia rilindje, si ndoshta? Sa dhe pak për të ndryshuar gjërat, si që është një, në blizmën e gazetare? Rilindja ka qenë edhe shkollë. Rilindja ka qenë infrastrukturë shoqërore, sepse edhe mësusi, edhe ajzanatliu, edhe intelektuali, edhe politikani e kanë pas një referencë, ka qenë rilindja. Në thonë shumë se ka qenë gazet e propagandës komuniste, naturisht, ata e kanë lejuar për interesat të veta, po duke pas gazetar shumë të dishëm e shumë të përkushtuar në se cilën rubrikë, të rilindjes ke gjetë diçka që ka qenë kombëtare. Ta zëmë, komunistët nuk kanë mund të me dënu kur ke folë për gjuhën shqipe, për gjuhën standarde, për kulturën e gjuhë, për zhvillimin e arsimit, për zhvillimin e kulturës. Edhe në këtë aspekt ka qenë gjithmonë ferë në sy për pushtetarët që realisht i kanë dashë shqiptarët që t'jenë vetëm të pashkulluar, vetëm të padishëm. Për këtë rilindje është sigurisht është institucioni më i rëndësishëm i historikut sa ka qenë i vetmi burimi informacionit në mënyrë më të thelluar, sepse radio e televizioni ishin shumë të kontroluar për shkak të audiencës më të madhe. Rilindja si gazet më pak kontrolohej prej regjimit. Etika respektohej, e sipas Beharit, atëherë lajmi shkruaj shkurt, sakt dhe thjesht, por jo shpejt. Falem që sot gjithë që kanë ndryshua, shpejtësia, mos korekcia, lajmë dhe shpejta. Me ndoni që më parë, rilindja, si ka qenë procesi punës në rilindje? Sa du që ju e kemi përfundua një tekst, në atrego procesin se sa ka pas mundësi që me pas gabime, sepse ju gjithmonë e keni tentuar të atregoni të atlasoni saktësin, korekcin në lajmë. Si ka qenë procesi atëherë në punën e juaj se gazetar? E mira e madhe ka qenë, e është e keqja e madhe që sot fatkesisht nuk funksionon kështu. Ne kemi njës prej ides. Gazetari ka pas dhe tyrë me shku me ide të redaktori. Me thonë, e kam këtë ide për sot, për nesër, për një javë, për një farë planit. Atë ide e kemi trajtu bashkarisht. Jo vetë me redaktorin e me ndihmë si në ti, po dhe me kolegët tjerë. Edhe kemi ndihmu njëri tjetërit si me ardhë deri te që atë pjesën e hulumtimit, nuk e kemi pas Google-in, me hinë Google edhe me shiku, me gjithë me hulumtu që ka mundesh. Është dashtë me gjithë njerëzit që e njohë e ndiken, me shku në bibliotekë, me gjithë a e ke gjithë një liber, apo nuk e ke gjithë. Edhe dashtë me zhvillua temë shumë. Kure kemi kry hulumtimin, kemi shku e kemi ba bisedin, kemi grumbullu të dhanat, ne e kemi ba tekstin, teksti është dërgu redaktorit, redaktori, shumë të nere ka pas avensat e ti, e kanë lezu zavendësat, nëse kanë pas dilem, e kanë dhënë redaktorit. Nëse ka pas në dilem, të kaftu redaktori, nuk i ka ba, po flasë, ka pas për jashtime, natyrisht. Po 90% të rasteve, redaktori kur se ka prish tekstin, thonë kushme, nuk e ka korrigju tekstin, pa u këshilu me autorin. Pse të ka ndodhë kështu? Qka ke pa në deren? Cilë është motivi që, cilë është arsyeja që janë këto rrethana, kështu? Prej redaktorit ka shkute lektori, lektori ka pas për detyrë korrigjimin e gabimeve gjuhësore. Prej ti ka shku në dorë të korrektorit, korrektori ka identifiku gabime teknike. Deri këtu sa ka qenë përgjegjësia e madhe, ne e kemi pas njëri një korrektor që në vend se veç një permutacion i shkronim, në vend heroi i popullit, ka dalë hori i popullit, i ka hangër 4 muaj botë. Ngjarjet që ka përcjell Behari kanë qenë sfiduese, e sidomos ato që është dashur t'i shëndrojnë në fotografi. Ai ka arritur që të grumbulloj me qindra fotografi, të cilat i ruan edhe sot. Një etapë e pashlyeshme mbetet veprimtaria e tij e ushtruar në gazetën e rilindjes. Behari dha edhe një mesazh për të gjithë gazetarët e rinj që kanë një dashuri për këtë profesion. Sot ajo që më dhe më shumë të është se gazetarët nuk mbrojnë veten, nuk mbrojnë njëri tjetër. Edhe kur ka ardhë fundi rilindjes ka ardhë kështu. Gazetarët masyres në atë kështu, gëzimi tyre ka qeni pa fund, umri misioni. Ne u qliruam. Nuk ka ndasht me u ba pjesë e manipulimeve të ndryshme, shumica nuk janë këthy në rilindje, disa të zëmë si që mund kanë qitë,
disa i kanë kërcnu edhe me armë, edhe erdhi Rilindja ku erdhi humbyll. Mbyllja e gazetës Rilindja ishte një nga ngjarjet më të rënda që e kishte përjetuar Behari në atë kohë. 1990-a ishte koha kur për një moment gazeta Rilindja u ndalua nga forca qytetare. E më pas në 2 qershor të vitit 1999, ajo është rikthyer përsëri. Si i komentoni ju këto dy etapa? Çfarë ndodhi në atë periudhë në 90-të kur gjithçka u përfundoi, kur gjithçka në fakt u ndalua? Çfarë ndodhi me gazetarët, ku shkuan ata, po me procesin e gazetave, çka ndodhi? Pastaj veri në mesin e fotografive që kryesisht janë autor Ilaz Bylykbashër, Ridvan Slivova dhe Ferki Çitaku, në mesin e tyre është një fotografi e ditës kur e kemi marrë lajmin prej Beogradit se u mbyll gazeta, është marrë vendimin për mbylljen e gazetës. Ne a ditja kemi edhe në besën njëri tjetrit, sa të na punon një damar, ne kemi funksionu. Kemi përdor krejt metodat e ndryshme. Qka kanë bare? Kanë dalë Rilindjen, ne kemi dalë, e kemi va gazetitore zërin, që ka qenë javore, Shkëndin ka qenë gazet për arsimin, Fjala një gazet për kulturën, na u ka bashkan gjitë Flaka e Vllazërimit, një gazet periodike në Shkup që botohej, ka qenë kryeredaktore Gjep Zlatku në atë kohë. Por unë me kemë pas regjistruar si Rilindje gazetën e mbrëmjes, atë na i ndalen me njerë se identifikoj me Rilindjen. Në fund të kemi gjetë gazetën Bujku, një revist për bujqësi e fshat që njëherë në disa vite botohej. Po e kemi gjetë të regjistruar si faktor juridik. Edhe e kemi vazhduar me të, na i ka ndalë në mos gabofshajnë 28 herë. Sërbet, ne e kuptum këtë që sërbet kanë nevojë Milošević Mula që unë pojavla një gazetë. Tirajë ishte bukur i vogël, 5.000 dhe 10.000 copa nuk ishe si me shpërnda u bloku në të gjitha anët. Administratorët sërb që e kishin okupuar shtypshkron në Rilindje se merë në gazetën e shqitnin edhe nuk ne e pënin asgjë. Do të ata përfiton materialisht, ky fiton të politikisht, ndërza ne që i këshim dhanë besën me dhanë informacionën e fund, mbetëm burimi i vetëm i informatave ditore, jo vetëm për popullatën këtu, po edhe për diplomacinë botnore, kemi qene. Edhe realisht, tani bashkë me Qendrën për Informim të Kosovës, derisa nuk ka fillu koha ditore, kemi qenë vetëm të burime ditore prej terenit të cilët kemi raportu në gjithë botën që ka pëndodhë me shqiptarë. Ju e dini kërë merë një punë me bindje, e dini bindjen tuaj. Ne s'prisnim asë gjithë mirë prej tyre. Ne thamë mirë, i kemi palati i katë 18 kate, ne po koncentrohemi ku të në lënë. I kishim 3 kate, diku në lënë vetëm në një katë. Qysh e kanë bërë logaritë, nuk e di, po nuk në kanë përzënë. Është vërtetë, në e kanë alë rrymën, në e kanë alë nëzemjen, 3 vitet plota është punu në temperaturë minus 10 gradë. Edhe në ato verzionë, edhe në ato rathana, kanë punu ekipi që kanë qenë zyre, kanë pasë shumë afshtirë se ne në teren. Kur shkon teren, lëviz, hyndi ku nëzesh, nëzhe ndurë, sepse që është të vërtita nuk ije me pi kafe, se ishe pa mundur përshka këtë gjendje sociale që e kishim. Po, e kishim ne male. Ne veç e kemi mendu, veç e kemi tha njëri tjetër, kemi qënë njëri tjetër, unë ende sot e kësa dite muj me i dalu kolegët e mi cilë dhe kanë pasë për një me. Edhe kemi me të në fund, dikun rrëth 40 gazetare dhe ekipi për cilës, prej 100 e kusur të tjerë, disa e kanë lënë prej tutës, disa prej lakmis, disa për arsyet e veta, është qështë një tjetër, po pjesa qenësore e prodhusve, se gazetar janë prodhus, e prodhusve të gazetës kanë qëndruar deri në fund. Nuk i kemi menduar pasojat, ajë që i ka menduar pasojat ka ikë. Behar Zogjani, gazetari nga Prishtina, vazhdon të ruaj shumë kujtime nga kjo periudh, e të cilat ende i mban të freskta.
Miqë të fundjavës, po shpresoj që po kënaqni këtu bashkë me neve me storjet e përgatitura nga tereni me bisedat të ndryshme në studio. E tash është koha për më të mirët e kësaj studio, por sot do të flasim për sportin e notit, një sport që po besoj që të gjithë kemi nevojë, kështu që do ta marrim vesh më shumë nga fëmijët që kemi sot të ftuar se që sa vite mirën me notë, gojërat që kanë marr pjesë, pse është i rëndësishëm noti sidomos për shëndetin tonë, për të diskutuar për gjitha këto, i kam sot në studio të ftuar Buna Ibrahimin. Buna, mirë se erdhe. Dastet Imere, Dastet, mirë se erdhe. Orik Ismaili. Oar Ismaili. Anik Avdio. Jara Avdio. Si dhe Inara Gërgjaliu, mirë se erdhët. Sot jeni më shumë në numër, po besoj që jeni mirë me disponim të gjithë. Jeni shok vetëm nga klubi Notit Prishtina, apo shoqërohen edhe jashtë? Jo, vetëm. Vesh në klub, a? Po, vesh në klub. Në cilën shkollë jeti, Orik? Hasan Prishtina. Në cilën klasë? Klasën e 6. Në klasën e 6. Po, Dastide? Unë jem në shkollën Ismail Qemani, klasën e 5. Anik, në cilën klasë jeti? Unë jam në klasën e 5 dhe në shkollën Mileniumi 3. Në shkollën Mileniumi 3, po, Are? Unë jam në klasën e Hasan Prishtina, klasën e 3. Jara? Unë jam në klasën e 5 në shkollën Mileniumi 3. Edhe ti je në shkollën Mileniumi 3, po, Inara? Unë jam në shkollën Dardania në klasën e 6. Buna? Unë jam në shkollën Don Bosco në klasën e 4. Mas jemi të kemisioni fundjavë, po besoj që zakonisht e shfrytëzoni pak edhe me pushu ndërsa prej mësimeve, po ndonjëherë edhe me kalu ko me shok, me shoqe, me luj diçka, po si gjithë zakonisht Jara me i kalu fundjavat? Unë më së shumë të i kaloj fundjavat duke u marrur me mësime apo me notë. Notën e ke edhe gjatë fundjavës. Sa herë në javë shkon në notë? Unë në shkoj 3 herë në notë. 3 herë në javë, nga një orë, apo nga 2 orë, si i ke ushtrimi? Nga një orë. Nga një orë. Po da si dhe? Në fund javës unë preferoj të mësoj mësimet dhe të shkoj në natë. Orik, fund javët për ty si janë zakonisht? Fund javë për mu është për të mësuar dhe për të shkuar në natë. Dhe thot gjithë angazhoni me notë dhe gjatë fund javës. Inara? Me mësu, mi mësu mësimet edhe natë. Po, Are? Jej. Edhe mësimet, edhe notën të njëtën kohë. Inara, sot ka përgatit diçka për neve, apo jo? Ke bu një punem, po e shohim fillimisht, pastaj po vazhdojmë po flasim për notën, pasi që e di që kemi shumë çka për me folë, apo jo? Po. Apo e shohim, Inara, çka ka përgatit për sot, nëse i ndihmojnë edhe shoku dhe shoqja me mbajt afër, pasi që ka përgatit një punem shumë të bukur sot për shikuesit e emisionit fundjavë. Na tregon, Inara, çka ke përgatit këto? Ke të regu se qka është notë, qfarë sporti është, apo? Kom prezentu notën, këta kom po për shkollë, po kam pa të shirë me sjelë dhe këtë. Këta kom spjegu me disa fjallë se qfarë është notët, cilat janë dobit e notët. Dhe këtu dhe mbrapa janë disa elemente që i kom paraqit. Dhe thotë këto janë elementet që duhet gjithsesi? Ja, nëse kena dëshirë, syza dhe kapela janë të nevojshme, edhe këtu. Këto tjerat janë si pas dëshirës. Faleminderit shumë për këtë punim ka së bukur, e ke dërgu në shkollë, kam pa në shkollë? Pum. Ju ka pëlqy punimet? Pum. Të ta vendosësht aty në ndonje mur të shkollës? Pum. Atër, nuk për e mbajmë këto, po do t'ja uqojmë në shkollë, apo jo? Atër, po flasim për notën, kur keni fillu me marrë me sportin e notit? Unë kam fillu në moshën 5 vjeç. 5 vjeç. Dhe thot jam bërë disa vite, e me ndonë me vazhdu? Po. Të pëlqen shumë? Po, më pëlqen si hobi, se unë më spari e kam pasë për boshtin kur i zorë, a më tu e rritë sa herë e kom shku, më ka pëlqi shumë. Dhe po vazhdan ende me notë? Po. Po erë? Ta që sa vite ke fillu edhe pëse të pëlqen note? Unë kam fillu që një vit e gjys, edhe notin pëlqen që është shpërt i shëndet që argëtues, edhe mësusja mirë në ka bu me dashtë ma shumë notin. Pa dyshem, Orik? Edhe unë njëjtë. Që sa ke fillu që? Që një vit e gjys, edhe. Që një vit e gjys më ke fillu, ke mujtë për një vit e gjys më mësu gjërat elementuare, stilet elementuare të notit? Po. Të ndalim edhe të kato se cilat ju pëlqenë më shumë pak më vonë, po e pysim edhe bunën. Ta shësa ku ke fillu me umarë me natë?
që 4 vjet. Që 4 vjet? Edhe më përqen notës e shtarë betuës edhe të forcon notës. Dhe stit? Kam filluar kër i kom pasur 4 vjet. Dhe mua më përqen notë pëse shumë argëtues, është i shëndetshëm dhe më japë forcë. Po Aniko, kur ka fillu me u marrë me notë? Unë po ashtu si Jara, kam filluar në moshën 5 vjeqore dhe mua më pëlqen shumë noti sepse t'i shtin të gjitha muskujt në funksion, por edhe t'i rrit eshtrat. Inara, e kuptum të gjithë që përveç që është mjaft sport rekreativ, është edhe mjaft i shëndetshëm për trupin tonë, apo jo? Po. Inara, të ashtë sa vite ke fillu? Në klubin e notit Prishtina kam filluar që 7 muaj, por kur kam qenë në vukë ja kam fillu, për e kum dalë, në klubin e notit Prishtina jam që 7 muaj. Të përmendet që sjell shumë të mira sporti i notit. Përmendet që ke pas probleme me shtyllën kurrizore, për atë arsye ke fillu, po pastaj të ka hynë qef edhe më shumë. Sa herë një javë ushtrane, përmendet që 3 herë është mjaftueshëm për ty apo ndonjëherë ke qef edhe më shumë? Ndonjëherë kur s'kam ndonjë sport tjetër, kam qef 4 herë në javë, po unë e bëj vetëm 3 herë në javë. Arë, te sa herë në javë merresh me notë? Në të shkëve shtule dile, 2 herë në javë, po o kom qef me shku 4 herë në javë, po mësimet, të një nuk mujë me shku shko, që dëra me mësu për shku. Shfrytëzon fundjavën për me umarë me natë? Une, mundona me pas një kohë t'lije për me shku 4 herë në javë, se shkoj edhe në kori në karina unë, muzikë. Mirë është edhe me këndem? Po, edhe s'kam kohë t'lije për me shku shumë natë. Të pëlqen muzika në përgjithësi? Po. Më shumë muzika apo notë, apo dyja apo mundohesh me i balancu? Dyja. Po lënda e preferuar në shkollë, cila është për ty? Edukata fizike. Edukata fizike. Ke menduar ndonjëherë për të ardhmen se çfarë do bësh kur të rritesh? Ke pas ndonjë ide? Pasi që tash po mirësh me muzikë, po mirësh me notë apo është ende herët? Ke ndonjë dëshirë prej tash? Kam qenë më bu notist. Do bësh dhe do marrësh pjesë në gara të ndryshme, apo jo? Inara? Unë kam në shkoj në 3 herë në javë, kam qef 4 herë në javë, unë e mirë vetëm me sportin e notit. Përkushtohesh në notë, po me shkollë, cilë është ndaj jote e preferuar? Me? Në shkollë, cilë është ndaj jote e preferuar? Matematika. Matematika. Ke ndonjë ëndër që do me realizu ndonjë profesion? Që të pëlqen që me ndonë që të bëhesh kur të rritesh, për shembul si Buna që ka qef me u bo pediatre kur të rritet, e ke ndonjë në mendje? Mësuese ke qef. E cilës lëndë matematikës apo? Matematikë. E mësuese lëndës matematikës. Dastit? Unë e natë shkoj 4 herë në javë dhe mirëna edhe me gitare dhe lënda i me preferuar në shkollë është matematika. Merësh edhe me gitare, ta shë sa vite? Që 2 vite. Qenë ka një kombinim i mirë këto, mundet me nga kënduar ikut, një të nkohë të asiti me gitarëve për cilë, apo jo? Po. Anik? Une, shkoj 3 herë në një javë në natë, por nuk mendoj që është mjaftueshëm, sepse mendoj që është duhet parem 5 herë në javë, duke ushtruar çdo ditë përveç vikendeve, pse vikendet janë për të pushuar natë. Në bani nga një orë gjatë vikendeve kë shkoni këto, për këto 3 herë në javë, sa orë ke një ushtrime zakonisht? Jo. Në një ditë ushtrimeve në natë, më bojmë një orë. Zakonisht nga një orë. Oar, pëndalmi pak të stilet e notit të regove që ke fillu që një vit e gjysma, apo jo me notë. Si ka qenë stili i parë që e ke mësuar kështo në mënyrë më profesionale? Stili kralë. A të pëlqenë mësë shumë te, apo cilë stili i preferuar? Kroli. Po për ty, Jara? Unë e mësë pare e këmësu krolin, a mua mësë shumë të që më pëlqen është delfini. Delfini, po që ju ka duke ndoshtë asë cili më i vështirë për Jara në fillem me mësu? Cili ka qenë? Bretkosa. Cili Bretkosa ka qenë një prej më të vështirave për me mësu në fillem, a? Orek? Më pëlqen, unë në fillem e këmësu stilin krol edhe në shpirë. Stili ma shumë se më pëlqen është stili kroll dhe shpirë. Po cila të ka duke më e vështira për me mësu? Për shemë ljarës të ka duke stili bretkos? Mu më ka duke shpinë. Shpinë të ka duke pak më e vështirë. Inara?
Në fund... Stili preferuar edhe stili që e ke filluar të pare? Stili preferuar është kroli. Kroli, mua më pëlqen delfini. Por më së shumë të krolin. Cila të ka dok më e vështira për me mësu në fillim? Bretkoca. Vedhe ti bretkoca të ka dok pak më e vështirë. Ma demonstroni pak si është stili bretkoc? Kështu pak me disa lëvizje nëse mundet me kuptu. Bretkoca është si me hi bretkoca, më vëzhë dëshë me bo kështët, edhe tani dëshë me hi në ruja, per. Dhe kështët e bën, pas ta i bën kumë si një bretkoc, kur hin uj, edhe tani dëshë me qua pet, mas por i dëshë me i bo duart, në lëvizje pas ta i këmbët. Të thotë përveç që është e vështirë kështu, në aspektin fizik është e vështirë edhe me frimari. Sa keni pas vështirë në fillim me mësu frimari në natë? Natë e kom pas shumë vështirë, se nësi u kënë atë dështë se kom pas shumë frimarien e mirë për me majtë. A mu tash me 5 viti që kom ushtru, tash mu i me majtë shumë. Në thotë ka ndryshu me ko, jeni përmirësu pas taj. Dastit, cili ka qenë stili parë që e ke mësu në natë dhe stili i preferuar për ty, edhe më i vështiri, pasi që e përmendën edhe bretkosën vajzat që ju ka duk një prej stiljeve më të vështira për to? Stili parë që une ka mësuar është stili kryll, dhe stili më i preferuar për mua është delfini, dhe stili më i vështirë për mua është delfini. Delfini, apo ma demonstron pak këtë stilin për ata që nuk e din pak a shumë sisht. Êshtë në atë njërë, po për ty sa ka qenë vështirë frimarja në fillim? Në fillim frimarja për mua nuk ka qenë aqe vështirë, qysh është sëtë. Ta shke e ki përmisu, apo jo? Po. Anik? Stili por që e ka mësuar ka qenë stili kryll, për më i preferuare është delfini, sepse ishtën shumica muskujve në funksion. Për më i vështiri, si da stili ka qenë stili delfin, sepse frimorin dhe shpejtësin ka qenë pak se shumë e vështirë për të e morër perfekt. Në thotë delfini, bretkosa edhe oriku tha që shpina ka qenë një prej më të vështirave për juve. Pse preferohet me notu në shpinjara? Cilat muskuj aktivizohen zakonisht? Preferohet që është ma relaksuese, nuk ishtë në këtë muskuj në funksion edhe merë më letë frymë, se nuk e ki fëtyre në ujë. Ju pëlqenjë më shumë këto stilit e notit që janë bi ujë, apo këto që janë pak më të vështira dhe që duhet edhe shpejtësinë të njëtë në kohë? Unë i kam qëpë më të vështira, se du të jemë më e mirë, por edhe ta testoj vitën sa e mirë jam. Oer? Për të qëpë shumë të vështira, se tani kur të bora bajbal, ato bi ditë. Vecë se ke fillu prej tash me i mësu, po cilje është një stil që endë nuk e keni mësuar, po keni qëpë me mësu në të ardhën, se që përmende Oer që kur të rritesh, me e ditë pasaj. Unë se kam mësu... Bretkosën dhe delfinin. Bretkosën dhe delfinin do t'i mësërsh së shpejti? Edo, në bretkosën dhe delfinin. Do t'i mësërsh së shpejti? Po. Jara, ke ndo një stil që do t'a mësërsh së shpejti tani? Unë i ditë të gjitha, ta mësë vështire e kam bretkosën. Cile me ndonë që je më e mira? Në delfin. Në delfin. Buna? Stilin që se këmë su halonë është bretkosa. Në cilë e me ndonë që je më e mira? Në cilë në stilë? Cilë të pëlqen pak më shumë? Në kral. Inara? Në stili dhe bretkoc është më vështi për mua, për krullin e di më mirë. Dastet? Një stilë që endë nuk e ke mësuar? Unë të gjithë stilët e notit i ka mësuar, për stili që mua më pëlqen më shumë është stili kral. Stili kral edhe për ty, po për Anikun? Ka mësuar të gjitha stilet e notit, për kër nuk mundem t'i bërë perfekt, sepse qëto erë ndonjë njeri ka për të përmisuar, dhe unë e mendoj që mëse shumë ti dhe të përmisohem në të ardhmen në stilin kryll, sepse dhe të përmisoj në shpejtësin dhe teknikën. Vjen shumë mirë, Anik, përshpresojmë që të gjithë jo në të ardhmen, do bëjeni edhe më të sukses shumë, apo jo?
Inara, na prezentojmë fillim edhe disa elemente që ndoshta nuk janë të gjitha të nevojshme për not, po kapelet dhe syzet e ujit janë të nevojshme për të gjitha, apo jo? Pse janë të nevojshme ato? Na tregon Inara? Ato janë të nevojshme sepse kapela ti heq flok nga fytyra dhe ti mbëllon vesht, që të mosin ujin e vesh, syzet ndalojnë ujit të hinë në sy. Qëfar raporte keni me shokët dhe shoqet tjera të jeni një grupi madh të klubi i notit? Keni raporte mira të gjitha të? Cili e shoku juaj më i mira të apo shoqja më i miroar? Mundesh me dalun do ka? Apo të gjithë jeni një... Oltin e ke shoku më të mira, po e përshëndesim Oltin prej studios bashkë. Për Anikun, keni aty shoqëri me të gjithë, kaloni kohë të bukura bashkë, apo zakonisht fokusoheni në natë? Ne zakonisht fokusohemi në natë, për ndonjëherë edhe shoqërohemi edhe më shumë me njëri tjetrin. Do thotë keni shoqëri të mirë aty, apo jo dasdet? Po. Për ndonjëherë pak tek distanca më e gjatë që e keni notuar, cila ka qenë për juve dasdet? Distanca më e gjatë që kam notuar në gara është 200 metra kryl dhe 100 delfin. Por në stërvitje është 3600 metra. 3600 metra ke notuar në stërvitje? Po. Sa kohë tu ka dashur për me arritë deri në atë pikë, me fituat kondicionin që duhet? Me vite, po. Me vite, po. 6 vjet. 6 vjet tu ka dashur që me mbri këtë pikën ku je sot, apo jo? Po. Distanca më e gjatë që e ka notuar Jara? Unë e ka notuar në gora, në 25 metra, ka notuar 18 ose më pak sekunda, por në stërvitje i ka bërë 4 ose 3 kilometra. Oar? Distanca më e gjatë që ka notuar është 400 metra edhe gora 25 metra ka notuar. Po, Riko? Dole një 400 metra në sërvit, dyqen në gara. Buna, për ty distanca më e gjatë? Më e gjata është 400, e në gara halosim kënë. Ende nuk e marrë pjesë në gara, po përgatitesh, apo jo dhe pak? Qëtu nuk kam pas me shku, po jënë kënë smut. Qofte kalume, do shka shherën tjetër, apo jo? Inara? Në gara ka qenë 100 metra, ndërsa në ushtrime ka qenë 2000 metra. Anik, për ty, distanca më e gjatë në natë? Në gora, ka qenë distanca më e gjatë që kam rëtuar, ka qenë 150 metra, por në ushtrimi ka qenë më duket 4 kilometra. 4 kilometra. Pasi që i përmendët këto distancat në natë edhe në servitje edhe në gara, për ndalje pak të garat që keni marë pjesë, Jara, mundësh më nga të regu? Unë në gora ka marë pjesë në Shkup dhe në Kosovë. Do vazhdojsh të marrësh pjesë në gara? Si kanë shku këto në Shkup dhe në Kosovë? Në Shkup ka marrë disa medalje, po ashtë edhe në Kosovë. Do të thotë, ka qenë e sukseshme për ty? Po. Orik, Oar? Jo, unë shku gara halo, po këtu është gara në step, po bëjtë me pësusën e mire. Si ke kalu në ato gara? Mirë. Ke kalu mirë? Po, vel. Orik, një dlim për ty? Edo, ne. Së këmë shku kështë në gara, për në gara në step, për në fund të marë që do shkojnë në gara në Shkup. Dhe thotë edhe ti do vazhdojsh edhe me gara tjera. Keni filluar kështu hapas hapi. Po. Inara? Në kam marë në gara në Shkup dhe në Kosovë. Në Kosovë kam arritur ta marë vendin në një medalje. Dhe thotë ka përfundu sukses shumë për ty ajo gara. Dastet, i përmende dhe të gara distancat? Unë kam qenë në gara në Shkup, në Kosovë dhe në Francë. Edhe në Francë ke marrë pjesë? Po. Si ka shku gjithë shka, si ka rjetë gara? Po, shumë mirë kanë kalu gara, të kum zvoglu kohën në 50 metra kryl. Sa garues tjerë kanë qenë? Qëfar moshave kanë qenë, apo? Prej grupë moshave 6 dhe 14. Ke qenë edhe në Francë për gara, do vazhdojsh edhe
në vende tjera pasajt na përfaqësosh. Shpresoj. Veç po shkoni duke kur suksese. Kur t'juftoj pra pas disa kohë, po besoj që keni më pas ende suksese dhe rekorde të reja, sidomos në sekonda, apo jo. Pra tregon një herë çka e bën një notues të suksesshëm. Një notues të suksesshëm e bën disiplina. Sa herë ushtron, për shembull unë ushtoj 3 herë në javë. Pajisjet, se pajisjet për shembull për rajat e këmbës, nevojiten që shpejtësia të jetë më e mirë. Tjetër, duhet të jetë edhe teknika. Ne për shembull për teknikë të mirë i përdorim drilla, që si ushtrime për teknikën, për shembull si krullin. Po Buna, çfarë mendon që e bën një notues të suksesshëm? Një notues të suksesshëm e bën dëgjime, disiplina, edhe mi pas kej pajisjet. Pajisjet që të nevojitin në ato elementuare, fillimisht, apo jo. Orek, çka është noti për ty në përgjithësie? Cekëm edhe në fillim, cekët edhe jo që është shumë i mirë edhe për shëndetin e njeriut. Po për ty, çka do të thot noti? Noti për mund do të thot që është një sport zhvillus dhe arktus. Se mbi uj në nuj, në zhvillim shumë lojra. Cila është ato një ndër lojra që i zhvilloni, kur jeni bashkë? Me të për shemë, nuj në me dorë, me të. Po këto sportet e ujit të pëlqejnë? Po. Luani ndo njerë dhe ose ku shkanë me pushime, me familje, ose? Po. Të pëlqejnë në përgjithsi sportet e ujit? Po. Jara? Ne që luajmë, për shembull, e bëjmë si një loj shtafete me grupe dhe luajmë, bëjmë si ushtrimet, si që thash, drilla në shtafeta dhe kjo është shumë argëtuese dhe është loja tjetër që e bëjmë është peshkaqeni dhe peshqi, që një vetë është peshkaqeni dhe të qire që peshqi. Zhvillohet në nuj apo mbi uj? Në ruj. Në ruj. Është një prej lojrave të preferuara, vetëm të Jarës apo edhe të juve tjerëve? Oar, është një lojë që të pëlqen përshkaqeni dhe peshku? Jo, është zhvilloni? Mu pëlqen loja si Erikës, se era vllazën, më pëlqen loja... Jeni vllazën? Më pëlqen loja me top, me lojë. Luani zakonisht lojen me top. Anik, zhvilloni edhe lojra aty cilë është jote preferuare, përmendi Jara, përshkaqeni dhe peshku apo është ndonjë lojë tjetër që të pëlqen? Mua edhe peshkaqeni dhe peshku më pëlqen, por është një lojë, nuk e di çish thiret, por dy njerëz janë të infektuar dhe kënë e prek atëherë është edhe ai infektuar dhe janë 4 minuta kohë për t'i prekur të gjithë në ujë. Sa persona jeni zakonisht atë në lojë? Apo varet prej ditës? Varet prej ditës, zakonisht jemi 10-15 persona. Dastet? Mua më pëlqen loja që përmendi shtafeta, Jara, sepse kur e luajm shtafet, është shumë argëtuese dhe punonin teknikën tënde. Nara, loja ju të preferuar? Më pëlqen shtafeta dhe peshkaqeni dhe peshqit. Buna? Mua më shumë të më pëlqen loja peshkaqeni dhe peshqit. E ty të pëlqen loja peshkaqeni dhe peshku. Po ndalim pak edhe tek klubi i notit, dhe se cilë është roli i trajnerës në not? Unë mendoj që roli i trajnerës në not është që ti të regoj në tuasit ose në tuasit, që qëfar ka gabim në teknikë dhe si të përmisoj ato dhe qëfar ushtrime të bëj kur nuk është ajo. Keni raport të mirë me trajnerën? Po. Të gjithë? Po e përshëndesim prej këto. Jara, raporti jëtë me trajnerën, po edhe me shokët shoqe tjera të? Raporti i me trajnerën është që trajnera mine, trajnerat e mija, trajnera Vlire, trajnera mine, më kanë ndihmuar shumë të jem këtu ku jam sot, më kanë ndihmuar në disiplinë, më kanë ndihmuar në teknikë e shumë të tjera. Jemi nga fundi, po kalojmë tek disa pyetje kështu si kuriozitet.
Ja, vetëm dy pyetje, kështu që po e shohim se kush po përgjigjet për juve. Kush dhe të notoj prej kur lind? O, po e dini gjitha, po mirë një vesh ju, apo të sakto jone? Ajde, Buna, ka fojësot pak më pak. Gjitare, pra jetojmë prej, notojmë prej momentit kur lindin, apo jo? Ajde dhe një pyte tjetër. Kush në tonë më shpejt, aje që ka ftokët e gjata apo më të shkurtra? Sa të shpejt jeni. Po i jepim përparësi oaret? Hajde. Aje që ka ftokët më të shkurtra. Pse ndodhë kja? Pse ndodhë që... Se aje që i ka më gjata, i hi flokët duj edhe... Nëse një flokët dëbja, ta huk një sekund. Hajde, Jara. Unë mendoj që nuk ka rëndësi kush i ka flokët e gjata apo të shkurta se të hiqin nër kapil, po edhe nëse të hiqin flokët nga kapila, ti mundesh vetëm ishin nga veshje dhe nuk të pengojnë më. Dhe nuk të pengojnë pasaj. Zakonisht në tënë me kapilti, apo jo? Po. Është më mirë? Po. Da është të mështu diçka, Anik? Unë mendoj që është ai që ka flokët të shkurta, sepse si anije që shkojnë më shpejt kur nuk e pengojnë asgjë, atëherë edhe më shpejt shkojnë me flokët të shkurta. Keni meshtu edhe diçka tjetër? Më tregoni pak edhe për shkollë, në përgjithësi si po shkojnë mësimet? Unë në mësime jam shumë mirë, i kam këtë peshe, i ditë të gjitha pyetje që mësë jam i pyet. Orik, mësimet? Në mësimet jam shumë mirë dhe ku shkojnë në shkollë të knasja se së më rrjet dhe në shtëpi. Ki qef me kajdu kohë dhe me shokë dhe me shokë gjatë. Oar? Në shkollë kalën shumë mirë, i marë kërit pesa dhe si të mështë matematikëm shumë i mirë dhe mësus jam ka qumë gara. Ke qenë dhe ngarat matematikës, ke kalu mirë? Po. Vjen shumë mirë. Anik? Unë e kalu shumë mirë në shkulli, kam kërit pesa që për mësë rëndësishëm që i kam, për mua është të shijoj ditën, sepse vetëm një herje në klasën e pesë dhe një ditë nuk e shijoj një ditë atër të humë për të rjetën. Një mesaj shumë i mirë për krejtë shokët dhe shoqët, apo jo? Po. Dastit? Une në mësime jëmë shumë i mirë, i kom të gjitha peshe, dhe pytje që mi pytë pësusja, unë i di. Din gjitha. Inara? Në mësime jam shumë e mirë, pytje që mi pyesen i di të gjitha, dhe kalem me të gjitha peshrat. Vjen shumë mirë, Buna? Unë me mësime jam shumë mirë, edhe i kam të gjitha pashe. Unë vjen shumë mirë dhe ishte shumë knajtësime ju pasët në studio, po ju uroj shumë suksese edhe në shkollë, edhe me nëtë, po besoj që keni marrë pjesë edhe në shumë e shumë gara, edhe do vini prapë nga të regu për sukseset e radhës. Faleminderit shumë që ishit pjesë e fundjavës. Faleminderit. Të dashur shikues, ishim bashkë me 7 fëmijë të mrekullueshëm që na treguan shumë rreth sportit të notit për sukseset e tyre. Tani ne po shkëputemi për pak dhe vazhdojmë me materiale të tjera. Miqë të fundjavës, po shkëputemi vetëm për pak minuta marketing. Unë juftoj të qëndroni me ne, pasi që kemi edhe shumë qka të përgatitur për sotë.